Manush, më bërë në mirë, fund, më në fund. Mirë, të nuk në ndorë aty se prishim pikturën. Janë të mrekullush. Në e si shumë e veçanë që të kemi të gjithëve këtu dhe veçanërishë në ashtë bashkuar edhe kryetari bashkisë Mirëdit, Albert Melyshi. Përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se u gjetëm. Faleminderit për mundësinë që jepni të përcjellim në përmjet melodisë, këngës edhe në atë trashëgimin kulturore që në fakt për qindra vite ka qenë burim frymëzimi për gjithë mirëditorit. Faleminderit. Edhe ne falenderojmë me zemër që je sot këtu. Faleminderit. Shumë mirë jemi kryetar. Shumë mirë se maestro priste në 50 vjeçar do e bombardoj këtë thasë se ky është i PS-s do e vdes. Kush? Kryetarin e kemi demokrat. Jo! Seriozisht? Gjon,
Ky nuk e di ç'ash, po fakti që ka sjell kryetari demokrat, ky do të ketë zemrën shumë të madhe se s'kam. Do t'i japim kurajo. Faleminderit. Ne jemi të vazhdojmë shumë përpara Abdilo. Vërtet po na mbajnë gjithmonë më të mira. Jo. Kemi dhe mishtjerë në vina që kemi dhe miq të tjerë pa diskutim, kemi mjeshtrin e madh Mark Gjoka që do të jetë edhe udhëheqës i programit sot për të gjithë gurën popullore. Faleminderit që keni ardhur. Gjithashtu në kraun tim është edhe Gjergj Marku, publicist edhe drejtues i ansamblit Mirë Dita. Përshëndetje Mirë se erdhe. Faleminderit më shumë Gjoka. Viktor Gjikolaj, poet edhe studiues i folkut në Mirë Ditë. Përshëndetje Mirë se erdhe. Dhe si kurse ka zakon edhe gura popullore, bëjmë një gëzuar të gjithë bashkë tani që jemi të shtruar në tryez me birën kaon, partnerin tonë që gjithmonë asiston tani si mbarë gurën popullore. Është nga ato bira që ruan traditën dhe përçon brez pas brezi gjithashtu, duke përdorur ingredient natyror dhe duke përzirë me maltin, duke dhënë kështu një shije të jashtëzakonshme. Dhe keni për ta provuar dhe vetë në çdo gojë do të jetë, do dalloni të gjitha ato elementet të ndërthurë dhe të përzitur me shumë kujdes, gëzuar me birën kaon. Gëzuar kryetar, gëzuar miq dhe gjithë që keni ardhur. Gëzuar, faleminderit. Ta ngacmoj pa kryetarin që në fillim dua një shprehje tipike në Mirëditë kur shtroni të gjithë me miqtë në tryezë dhe me familjen. Në fakt në Mirëditë shprehet jo shprehja tipike, po ajo që në fakt kemi trashëguar ndër ndër breza, ka lidhje me religjozin. Ose religionin, që në fakt fillon me fjalën qoftë lëvdu Krishti. Edhe kështu, në fakt e gjithë tryeza, vazhdon këtë lloj... Si ishte? Krishti të rujt. Krishti të rujt. E kthejmë. E gëzuar e faleminderit. Kujtar mirë se keni ardhur. Mirë se u gjetë. Sot do kënaqem, jam i bindur. Do të kemi shumë çka për të parë në fakt, edhe ndoshta do të jetë Marko që na zbulon diçka më tepër nga ajo që na pret nga gurë popullore në Mirëditë. Çfarë do të shohim? Diçka të veçantë që ruan vetëm tradita e Mirëditës në folklor. Mirëdita është një ndër oazet më karakteristike të gjithë Shqipërisë hepërme, sepse ajo rrethohet nga gurra popullore të pashtershme siç është Lezha, Shkodra, Puka, Kuksi, Dibra dhe Kurbini. Ju kanë marrë me i gjithë qikë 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 to që sa përmëndë? Kemi marrë dhe kemi dhanë dhe kjo është bukuria kësaj që ne kemi. Ere, folklori si ta! Kjo që sa po dëgjuam, qoftë kënga burimore Maj Krahi, që për herë të pare sill Mirëdita, sepse deri tani gjithmonë i është qëndrua saj që kënga Maj Krahi është e burrave. Ndërsa mënyra se si ne e sillim, të jep të kuptosh që kjo këngë nuk është thjesht e burrave. Ekziston mundësia që këtë fillimisht ta kenë kënduar gratë, sepse gratë kanë qenë ato që e bënin përgjithsisht atmosferën e dasmave shqiptare. Dhe pas atij arketipi të jashtëzakonshëm, siç është kënga Maj Krahi e grave të Mirëditës, ne kemi këtë orkestrale që mbledh brenda vetes një histori më shumë se 5000 vjeçare. Sjellin instrumente tipologjik që janë karakteristik, qoftë me këmbonët që kanë ardhur në epokën e bronzit të më vonë, por edhe me lautën, me kavallin, me zamaren, me pingaren, me shish, të cilat ne nuk i kemi parasysh kohë edhe mundësie, nuk i kemi sot këtu, por janë pjesë integrale e kësaj orkestrale. Janë tatirangjat që janë shumë, shumë më karakteristike. Dhe ajo që më bën përshtypje dhe kam dëshirë ta them këtu në emisionin tuaj të mrekullueshëm, duke ju falenderuar që keni ardhë sot në Mirëditë, ose Mirëditën e keni sjellë në televizionin më të veçantë shqiptar, nga kjo orkestrale, nga një instrumenti kësaj orkestrale, mendohet që ka marrë emrin edhe një krahinë e Mirëditës që është fani. Mendohet, si pas atyre informacione që na sjell kënga burimore, që edhe kjo krahinë ka marrë emrin nga një instrument, instrument muzikor që quhet fancik, sot. Ndërsa më përpara është një fyll i shkurtër, bibil i shkurtër. Përpara ka qenë një fyll, po me një vrim, që mban të thjesht ison, edhe ishte fa, gjithë kohën intonojnë me këtë, do më thënë, intononte ata këngëtarët, instrumentistët. Ja ku e kemi, ja ku e kemi, ma po, ja të gjëllë qikë.
Dhe më e bukura që është një koincidencë. Unë do thosha është koincidencë, se nuk ekziston si mundësi, por informacioni vjen që mbi këtë notë është ndërtuar shkalla muzikore botërore. E gjithë shkalla ka në notën fa tre nota, mi re do, si për notës fa, tre nota sol la si. Është koincidencë, por e ka mirë dita. E ka tek faja, tek fani. Wow! Unë të doja të daleshim nga atmosfera a që bukur e krijuar që në fillim të programin, ndaj ndjekim tani këngë me lahut po bjen shiu Rena Rena. Për këtë interpretim që sa po ndoqëm është në fakt një rikthim nga viti 1978, ku ka interpretuar sërish të këngëtari po ati Brezi, zoti Nikol Preçi. Gjithashtu, ka qënë në këtë interpretim, Prena Beleshi, vajza e lautarit njërë Simon Beleshi, dhe në lahut do të përdoda nga një familje artistësh. Nëse mundim ta... Ti bëjmë një kërkesë zotit Nikol Preçi për të na interpretuar disa vargje nga ato që mund t'i kesh interpretuar dhe në fëmirin tënde. E realizojmë dot për kënaqësinë e gjithëve na? E kujshon lom për bre reze tarta, e në katun e bre për mish krepa. Jo, kusher e thejo, o e bukur jeta vore. Faleminderit, faleminderit shumë. E ka këndu në 1973 në festival e Gjirokastrës. 68 e gjire pizbite. Po qa qek e këshu mërë? Afrohemi me... Qeshi vogël të oturita e kishtë fikë. Më ke marrë dhe këta, në ato këtu?
Kemi kuriozitetet shumë të potani, gotat shumë murt porin, mesa po isho. Gotat fakt... janë manitur nga folku i Mirditës, me shpokupoj. Po, por Mela ishe... ka një gjë ekskluzive, që ka lidhje familjare me Mirditën. Është vërtet? Jo, vetëm nga Mela, po hajtë zbulet nga vashabat. Unë në fakt jam një mbes Mirdite, dhe pyta që do bë, nuk është me takon fare, por thjesht duhet të heqë kuriozitetin e ndjekësve tanë, për të ditur, do të pyta fakt zotin Viktor Gjikolaj, rreth historisë e emrit të Mirditës. Po. Mirdita është një krahi në veritë Shqipërisë dhe mban një toponim çuditshëm. Kështu e quajtin në shkrim të tij Dhimitër Shuderishi në vitet 60. Ka disa gojdhone që lidhen me emrin Mirditë. Njëra prej tyre është kjo që në Dukagjin tre vëllezë largohen nga zjarri i familjes dhe do të ndanin pasurinë. Njëri kishte një shal, tjetri një shosh, i treti asgjë. I pari mori shalën, i dyti shoshën, i treti tha mirë e paqe ditën, e shkofshi mirë ditën. Dhe iku. Veni ku u ngul ky i treti e quajtur mirë ditë. Kjo është njëra nga gojdhanë. Me pozitivitet e pas ka kaluar. Tjetra gojdhanë është që një luftë merrte pjesë dhe mirëditorët, më njërës që nuk e kishin emrin Mirdita, so herë njërës Dukagjinas, ne jemi Dukagjinas, thelë. Edhe komandanti i operacioni tha, si u duket dita sot për ta zhvillu betejnë apo jo? Të gjithë thanë jo. Njërin nga ta tha, është e mirë dita ta bëjmë betejnë. Beteja u bë dhe i thanë këti, ky është Mirditas. Dhe ku shkojnë atje e quhet Mirdita. Shumë gjëra mund të jenë këto gojdhana, janë ashtu, por një gjë është e vërtet. Ajo tokë me emër Mirdit, i dha shumë të mira identitetit tonë nacional. Ajo i dha dy shtylla të rëndësishme, arabën e krishtimit, në rritin romak, pra lidhen më progresive të besjetës, dhe vetë qeverisë. Të vetë qeverisës është një gjë shumë e rëndësishme. Ajo vetë qeverisë në kodet e një kanun e një kushtetutet lasht që quhet kanuni Lek Dukagji. Të gjithë kjo strukturë dukesore e mbajtin këmbë, organizoi edhe në lidhje të ngushtë dhe me abacinë e Roshit që ishte udhëheqja shpirtërore e atyre viseve, bëni që ai ta ruajë këtë identitet, edhe që kjo paraqitet edhe në këngët e Mirditës, lokja moçme me djeb mbi bakër, kullat i ngriti vetëm për arbër. Sepse e i tillë është fisi i Mirditës, është konservator. Ai për një copë tokë është vrarë me dhanë. Nuk ka lëviz, ne nuk kemi këngë kurbeti Mirditë. Pse? Se mirditorët nuk kanë qenë kurbetli. Nuk janë larguar. Për atë copë tokë ata janë bërë. Pra ne dhe kënga jonë, ka një këngë Mirdita prapë që do t'jepet më vonë. Për lirisë të falë shqiptari. Dhe aty... Pse e bë një poeti mirditorë të... Mund të bëtë një rreth tjetër. Të njën edhe disa veqori daluse të folklorit Mirditës, nga ky shpirt që Mirdita njerë shifet si një aral me gur, me shkrepa, me relief të ashpër, thua që aty kënohet vetëm kënga epike. Jo, 90% në mos më tepër, është lirika që e ka e zërvenin në folklorin gojort Mirditës. Sepse është ajo kënga grave si thamër gjoka, po është dhe vajet e Mirditës, se ato kënohet, janë këngë në fakt. Ata njëri i ka krasuar me këto tragedit e tibullit për tornin që për cilin ato. Ne kemi disa veqori që profesor Haji Hasani ka vëndre për shemull tek balata e Rinjojës. Ajo është në disa variante, por në variantin shqiptarë që aja ka mbledhë në vitet 50, ali Borgjalia të quat, mbyllja është tepër e bukur, thot, krete veçanë. Në qofë se në variantin e krajës, ajo e kuptor vllajn nga një shenjë. Po. Në variantin e Mirditës është tjetër gjë. Si është? Është kështu. Ha. Kur ka ndra në gjumë me fjet, se një plumb e ura nërmjet, si bjen vllau me motër të vet.
Pra lajmi këtu jepet nëpërmjet diplomi, një simbolike ketër brillante. Ç'ndodh më vonë? Ke mbyllja, që ka humanizëm të madh dhe dashuri për motrën. Thot, atëherë shkon kë që kishte bler 300 dukat dhe i tha ati, të 300 dukatët ti kam falë se unë gjeta motrën. Është një shumë e bukur. Edhe në një gjë të tjetër që thomi se të gjithë veriu këndon me çifteli, kënga e mirëditës, kënga e mirëditës dallohet për Benqurin, për motivin që e ka vargut. A kupton? Dhe kjo është edhe në krijimtarinë e hershme, për shembull vargu një histori e pikës i mirëditës është Krisi Pushka. Krisi Pushka nga Trasmali, Krisi Pushka u drit toka, Krisi kështu. Mirë po, edhe në kohë tona, poeti Gjok Beqi tha, jo, tha, kërcet topi e gjumon trolli. Do ndikme të pas pak këndën që përmëndi edhe Viktorin. Janë disa veqëri këto që lidhen, po ka dhe veqëri tjere të mënyrën e të këndumit, këngët pa shoqërim me qifteli. Nësor, gjitho gjëra që... Ka disa gjëra, po nështë në hapsirën e këti emisioni... Nuk do ja dalim dot, për më tepër nga njerëz që duan mirë ditën pa fund, jam e bindur që nuk do ndaleshit në asnjë minutë pa lavdëruar vendin tuaj. Po në fakt do të ndalem vetëm pas pak te kënga që përmendi dhe zoti Viktor, por përpara se të shkojmë aty do doja ta pyesja pak zotin Melyshi. Ju vini nga një familje luftarake a dhe darse, ndonse u përsekutua nga regjimi i para viteve 90. Nëse mban mend diçka nga fëmijëria jote, si u shehej tek ti tradita apo edhe dashuria në atë kohë? Faleminderit për. Në fakt nuk do doja të flisja për përsekutimin sepse realisht e gjithë mirëdita e ka vuajtur përsekutimin. Unë mendoj që jo vetëm në familjen time, por në çdo familje mirëjetore, ose në çdo kull mirëdite, trashëgoj dhe është trashëguar ndër breza disa virtyte që janë themelore edhe për atë çfarë trashëgojmë ne sot, që janë besa, që është nderi dhe që është krenaria për mirë ditën. Dhe në fakt edhe këta burra, vajza e gra, çfarë përcjellin sot? Çfarë përcjellin sot nëpërmjet këngës është realisht ajo çfarë është trashëguar për breza me radhë, pikërisht për emrin e mirëditës dhe kjo këngë është në fakt një kushtrim që është dhënë gjithmonë në mirëditë nëpërmjet këngës për të ruajtur vatanin, për të ruajtur trojet e mirëditës. Do të ndjekim tani këngën Pasaport të grupit emblematik të burrave të mirëditës për lirisë të falë shqiptare.
Ishi kokër kryetar, na shkatërroi. Realisht po e këndoja edhe unë. Ishte super atmosferë, super këngë. Unë në fakt kisha një kuriozitet për grupin e burrave të Mirëditës, dhe në fakt doja t'ia drejtoja këtë pyetje zotit Gjergj Marku. Doja të dija nga ka zënë afillën ky grup dhe pse është shquar për vlera e kësaj zone. Që para dy shekujve, shumë udhëpushues, etnograf, antropologë etj. Etj. Janë qas shumë Mirëditës dhe ka libra pafund. Jo vetëm për faktin që ishte një nga rrugkalimet kryesore pas Via Ignatius, ishte rruga e madhe nga Shkodra, kalonte mes Mirëditës, Shkodrës te Abacia Oroshit, Kapitanati dhe në Prizren, ku kalonin konsuli dhe udhëpushues e studiues ndryshëm. Dhe gjithmonë kemi bërë një pyetje pse ka kaq ndalesa në Mirëditë në studimin e folkun, studimin e dogëve, zakoneve etj. Me radhë. Dhe kjo ka një veçanti. Për shembull, Karl Eton Kondë Murray është grua e burrë, një profesor në Harvard, janë rreth vitit 1927 që shoqëron nga Stavi Frashki dhe kalojnë nëpër Mirëditë, janë ngul dhe kanë bërë studime të mirëfillta përmes Mirëditës në dimër ku kishte 1 metër e gjysmë borë. Dhe kanë bërë studime shumë interesante, kanë net nëpër shtëpia. Aty kanë pikasa dhe çiftelin, kanë pikasa dhe këto instrumentat që Marku i përmendi shumë bukur etj. Etj. Dhe kanë studiuar nga ana antropologjike, kanë studiuar gjithçka nga veshje dhe gjithçka tjetër. Dhe pse janë dalë një vend i cili për 500 vite nuk u pushtuar, është normal që do të jetë me tradita dhe me gjithçka të pak kontaminuar. Qoftë në veshje, qoftë në gjithçka tjetër. E natyrisht edhe folku i cili normal që ka ardhur përmes sofrës tek një xhak aty ku janë ku vende dasmë të tjera, pra nuk ka qenë një folk kolektiv. Pas 50 sidomos, kemi një folk pak më kolektiv. Pastaj fati i madh ishte që erdhën mbështat ndoj, të cilët janë edhe sot këtu, po ti vjen rejan disa këtu ku kemi një gërshetim brez ashtu, me Kolën, me Nikol Preçin, Marku që ashtu, dhe këta e morën dorë folkun dhe e qunë aty ku folku militor. Kemi qarë në Festival Gjirokastës, ka bërë revolucion, pra si tushe ka modernizuar folkun shqiptar, 1978-ën, është një loj kontrapunti kërë e thuë këshu, por gjithësi modernizim do thotë që e hoqin nga kneta, se gati-gati folku po biten knet. Kështu që këta e sollën pra Frant Vorfi famshëm, që nuk kishte zonë Shqipëri të emrat ndonë si Frani, Marku, Dorian Nini, Kolzefi e tjere tjere, pra këto janë ikonat asaj që sollën. I kam bërë një pyetje Hysni Zeles në intervistë që kam bërë, unë punoj me shekullin atë kohë, dhe i them Hysniu si duket grupi i burrave të Mirëditës. Tha shiko, unë këndoj çdo këngë shqiptare, nga jugu e në veri e gjithë vërdall. Këngët e grupit burrave të Mirëditës nuk ma mban me kënu. Sepse e thotë, sa herë që këndojnë ata, unë dal nga skena, i shoh në skenë dhe them, si ka mundësi që vjen ky vokal i harmonizuar, i sintonuar, me forcë, me asht, me njërë tjetër që të banë mishin kokrë, se ja bo një edit tani, edit banushin, a këtë të të kanga. Unë po shifja këtë, dhe gjo, po shifja këtë cuni këtu, këtë. Ky më vla, bëjnë qik që bërë e që parë këtë, ma këndo qik aty ke mikrofoni, ti. Vetëm, këshin një zë, nuk e di pse e dalova nga tjere, bëjnë qik aty, një këshu një shpërtim. Ashtë më tjetë. O mom zemrose, flak me rëstrolli, o për liri more, jo së falë shqiptari. Si e ke emrin? Ronaldo. Si e ke emrin? Ronaldo. Ronaldo. Beqara për shqiptari. Ano, tu jam ure zemrë në kërë. Beqar. Këtë e dim se kam nevoj që ta marrë me vete. Sepse, në është e mirë ta mbanim këtu për të mongë të shumë. Okej, mërje. Ha, jemi dakord të vërë. Ma e mbanim gjusën për gjusën. Jepo ke inti? Jo, nuk e japë të dokejnë se... Jo, ta marrë gjusën për gjusën. E kemi të rashtimit. Jo, nuk ta marrë me për gjusën mongë. E bërë një vrim aty, nuk ta lënë shumë. Êshtë breziri me mirë. Edhe Manush, edhe Sara që bërë pyqen, edhe të fundit që do themon për te. Në këtë pikë pamje, ky grup tani është, ky është ansambl, se nuk është me 2-3 vetë, me 4, pra i që utë ansambl, dhe ansambl për dita po të vemre, dhe po nuk që me grupë ma dhe tjera, i nuk është ansambl ma. Dhe e dyta, që do flasim pak më kohë, pasaj pak më poshë për turizmin, është grupë i cili nuk ka ngellë si një grupë distrofik, që përdorët thjesht një festival Gjirokastër një herë në 5 vite, por se ka shoqëruar, vetëm që i kanë bëjë gjallë, dhe ka trashëguar te, por ka shoqëruar evente të rëndësishme turistike që të përmenim më vonë kombëtare që kanë qenë risi kombëtare me rritet e mbojshme të këndurit, të dasmë dhe tjerë tjerë në përkullat e mbojshme 200-250 vjeçarë. Më dole fix në temë dhe në shtek se do doja pyesja pak kryetarin. Unë do shtoj një gjë, kësaj këngës të një gjë.
Kjo këngë është kënduar në festivalin e parë të këngës përpunuar shqiptare dhe e ka vënë në skenë Aleksandër Peçi, i cili ka bërë dhe një shkrim shumë të gjerë mbi folklorin e Mirditës, kam rastin ta falenderoj. E ka kënduar Vaçë Zela. Si. Wow. Kështu që ne jemi kombëtar sot. Jeni ke vendi dur, ke televizionin kombëtar. Po jam kurioze të di realisht si pritet tradita, gjithçka që ne ndoshta kemi fatin ta shohim këtu live në gurra popullore nga ata që vinë nga shtetet të tjera, nga turistët, nga familjarë që ndoshta jetojnë për një moment jashtë, martohen me shtetas të huaj dhe kur vinë këtu i sjellin dhe i paraqesin traditën e vendit të tyre. Si vjen tek ata tradita e Mirditës? Shikoj, e përmendit dhe Gjergjë, në fakt, duke qenë se Mirdita mund tjetë ndër të vetmit, po themi, në Shqipëri, në vetmit të rethe në Shqipëri, që ka ruajtur vlerat historike, vlerat kulturore, dhe të gjithë trashëmire saj kulturore, me mbi 500 vite, duke qenë dhe pa pushtuar, dhe kjo ka bërë që shumë turist, shumë njërës cilët janë të interesuar për artin, për kulturën, për historin, vine të gërmojnë, për thejmin thojza në Mirdit, për gjithë veçantat e kësaj etnografie. Gjëra autentiket, pa prekur. Absolutisht, dhe Mirdit a i ruan si kush më mirë këto vlera historike dhe kulturore, të cilat në fakt sot shohim një interes të jashtë zakonshëm edhe të turizmit, që po i ndërthur ka që bukur, pra vjen kërkon për të ditur për historinë e Mirditës, duke parë që prej vitesh, prej shekujsh e papushtuar, kërkon shoh pastaj kulturën, etnografinë, veshjet e tradicionale mirditore dhe aq më tepër kur shoh bukuritë prallore të Mirditës, të cilat në fakt Zoti ja ka dhuruar me shumicë. Tani do të thuash kush i ka bërë këto petullat se nuk është rasti kjo, se turisti. Edhe ato janë. Atë vigjon turisti vdes për këto. Edhe ato janë tradit. Turist. Kush i ka bërë këto? A të them diçka? Shiko, petulla me mjalt, në fakt petullat me mjalt përdoreshin kryesisht... Bëf mirë gjithve, edhe juve. Manush. Petullat me mjalt përdoreshin gjithmonë, por kryesisht kur familja përcilte krushit për të marrë nusën. A, kur familja përcilte krushit, ku ka më mirë se sa të përcilëshin me... Petulla me mjaltë. Ambële, ambële. Bilë nusën tëmë. Po më duhet e janë si krushkë. Po më duhet e janë si krushkë, nuk e di. Të bëfë mirë manush, po të përcilëm në të me tëmbla. Po. Fenomen, të grupi e burave të Mirditës është unikal. është një grupë emblematik. Unë desha thjeshtë, me qënë se dhe kryetari i tentoj të pjesa e turizmit, të këtë pjesa e turizmit kulturor, që është një domës dëshmëri, të këtë grupë që po shikon Zotë Mjedi, unë kam një pjesëtar të grupi që nuk punon në Shqipëri, nuk punon në Mirdit, punon në Itali, por në gjdo aktivitet që ka ansambli Mirdita, është pjesë e këti ansambli dhe është Gjon Melyshi ma dolam në madhe. I lutëm më dëroni një duat përkitje, sepse e meriton si një vlerë e jashtë zakonshme e këti ansambli. E di pse e thira Gjonin, se unë di një histori shtesë. Gjon, e këtu. Kuva e Gjonit, në Mirdit, është djek dy herë. E diti, qëfar ka ngellë pa u djekur në ku, vetëm kjo. Maj pak mikrofonin, maj pak mikrofonin. Gjonit tani ma shpjegoj si ka mundësi që kjo nuk është djek. Kjo është një qifteli e vjetër, e ka pas bleje familja eme në vitin 1917. 1917. Edhe në kryen ngritin e Mirditës, kula joa në dëgjë. Edhe një të në kohë e qiftelia pështëj, për fat atë ditë si në dëgjë kula ishte një dasëm aty afer, edhe njëni e kështë e mërë se e mërëshin për me kënon për dasëm, a ishte fat i kësa e qiftelia martesa atje, edhe herën e dytë, vitin 1926, u dëgjë për zdyti, edhe aty një familje tjetër e mori qiftelin si të vetë më në gjanë që përshpëtëj nga gjanat e kullë që në dëgjë. Qënë ka me pas të qatë më sënë kësot? Këte e në gjënat e vlerat tonë. Kjo është, e këna zbulu se është e vitit se kështë të shkru me nëmërin këto, kjo është qifte lirë përnu me në shkru. Ja, këtë rëgu italian dhe këtë histori? E, me qindra herë. Italisore, më së polë qindra. Sa të shqiti këna mësu italian. Ta bëni pak pushim ju quna tani?
Se të japim pa kohë gocave. Do të ndjekim tani një këngë lirike, Lule mori lule nga Prena Beci. Ja kam e kanë lule, shte
Një Duart Rokitet fort e meriton pa diskutim drejtuesi Kolpi Caku. Sot është 80 vjeç Manush dhe është një nga këngëtarët e parë të Mirëditës dhe ka edukuar rritur breza të tërë muzikantësh, duke i drejtuar edhe ata në të gjithë festivalet ndërkombëtare. Një Duart Rokitje madhe shkon vetëm për ty. Brezat me zëvendësimin e stafetës. Kjo është një stafet brezash, që unë kam vite që merrem me to, i marrem qëtë vogël dhe ashtu. Kam kaluar shumë orkestra të tilla dhe e kam pasur informacion të madh, pa i tash janë rritë e kanë kaluar dhe kam arrit me lujt dhe muzikë klasike me to. Kështu që si po të them ba, Beethoven e tjerë, do të thonë Brahms, që zgjadia në fund me troku i kalit, muzikën e Shkëndërbeut që ka qenë kulmi i asaj, dhe është ky stafet tani e brezash që vinë këta, se shpeti edhe këta do t'ja arrinë kësaj. Pra vite mas vitesh, kam vazhduar, kam shkel shumë skena televizive me to, tashi me i numru ato, për mu janë shumë, me thënë drejtë. Kam kalu shumë ashtu. Kështu që unë ju falenderoj dhe për këtë. Ti shqyr një herë që na u ktheve nga kamera, se ne dim që kemi ejë se vetëm këshurje. Na e bërë e qefin, po që është. Jo, dakord, po, dirigenti i gjithmonë rri me kurrizë. Po, jo me jorë një regullë ti, jemi ne që kërkojmë shumë. Më nuk vetë po, Kola është një dahlin tipik shqiptar. Do më thënë që ka brenda humanizmin, vjen nga Tirana dhe këta fmi, pra nga Tirana vjen çdo ditë, imagjinoje, po përmend që ka kaluar një situatë shumë transh ndërsore dhe është e çuditshme. Edhe në spital ka thënë do më rikuperoni që unë shkoj ke fëmijët prapë. Dhe e dyta, duhet të falenderoj Top Channel-in që ka qenë nxitës kryesor në 2014 dhe Digitalbin, i cili ka bërë një recital rreth 2 orë që është transmetuar deri tani 80 herë. Beethoven Çiftelia. Beethoven Çiftelia, po, kjo është vërtet. Dhe një falënderim se m'duhesh prapë. Dhe një falënderim. Marko i ka vënë klasikën Tel Çiftelis. Ai e ka shkruar. E di, pra se është modest ai. Dhe unë të falenderoja kryetarin e bashkisë Mirëdit, që gjen mundësinë për të mbështetur këto kapacitete si formati i profesor Golës, të cilët kanë akoma për të vënë artin dhe kulturën në Mirëdit. Do ta thosha në fillim, po emocionet bëjmë punën e vetë. Jo, rregull jemi ne. Tani profesor. Kjo që me që kam profesor. Unë e falenderoj që ato kanë gjetë vend me mbajt mua për nevojën, më thanë për kështu. Unë vi për pasion dhe shat ditë që talon të pun kam këtë parametër. Këtë parametër që sa i aktivizum je gjallë. Se të mëri aktivitet i mëhë të re, a këtë këpër. Kretar, po. Profesori është vlerë për grupin e Mirëditës. Ti jemi sinqert, e tha dhe vetë ka përcjell breza pas brezash, dhe realisht, po themi, ky është ai që i inicion hapin e parë të trive që merren pasaj dhe kalen të grupi burrave. Dhe asë nuk është nevoja të falenderoj të fare kryetari bashkisë, se ka për detyrë t'ju shërbej. Okej, kryetari, lese ti me këtë. Unë jam mirënjohës. Tani, profesor, me që t'kemi këtu, unë do t'kërkoj si profesor që e që t'më vësh një notë. Nga 5-a deri ke 10-a, për këtë që do bëj maestro, Armaldo, a kapela në tavolinë, po e dua pa mik notën. Më premton. Pa hatër. Ku këtë do vlerësu? Këtë qunin këtu. A i do këndoj aty në tavolinë diçka, edhe ti do vësh një notë. Maestro! Ate e kam një gjuhë e dikun edhe ka notën 10 që tani e. Po pritë të paroj një! Ja, po e kam një gjuhë se qashtë. Po kjo është me mikë. E kam një gjuhë, ja. Hajde tani, maestro. Maestro. Unë do të aprovoj një material a cappella të zonës tuaj. Hajde. Është shumë e vështirë, po unë do mundohem. Unë të falenderoj për të urdo. Rane mirë dit, o tre kapida, ana kisho mirë dita, o shumë djemja zgana. Kisho mirë dita, o shumë djemja zgana, isho prengë curi, o materim se zana. Meritoj, meritoj. Meritoj, meritoj.
Bravo, profesor, faleminderit profesor. Ato kthesat i bën shumë bukur. Kthesat i bën bukur. Vërtet, ky artist i kësaj zone po kuptoj. Rator, këtu profesor. Do të ndjekim tani Kol Zefi me Moll e Vogël Kuq si Gjak. Armaldo po mbën merake, pas kalon shumë qetësi kryetarin sot, ha? O kryetar, sa të vështirë ke të menaxhosh një qytet nga mospasja shumë fonde nga pushteti qendror. Kam përshtypjen unë, nuk e di, po mendoj që nuk është se ke një mbështetje shumë të madhe. Realisht është shumë e vështirë të menaxhosh një qytet kur nuk ka një koordinim midis pushtetit lokal dhe pushtetit qendror, ka tepër vështirësi. Unë kam besim që do të ketë, shpresojmë, jemi në hapat e parë të fillimit pushtetit lokal dhe shpresoj që do të ketë ndihmën e qeverisë, sepse Mirdita është një zonë e cila do mos duhet të ketë mbështetje dhe investime, sepse është një ndër zonat më bukura. Qeveria ta ndihmoj Mirditën urgjent. Faleminderit. Vete politike për herë. Unë du dasëm. Këtu dorim se këtu bëhet serioze. Tu e kisha merakun dhe unë, po duaj që përgjigjen, mos ma jap tryeza, po të ma japin artistët e Mirditës me këngë dhe me valle. Kështu që ndihem çik bash gjithë. Në vene, bukërinë vene.
Tani Gjergj, ne jemi para një dasme, atë lutëm, merë situatën vetë ndorë. Dasmat e mirëditës janë vërtet shumë interesante. Mu më vjenë mirë se kemi një gjarë shumë bugur dhe i surprizë të kanë që tani, se po thrasë të nusën që patëm aty, adë i qikë shu, edhe vim të afër në vinës. Adë, të përvojmë i qikë, të përvojmë të sule strengëm. Si që? Sule strengëm. Sule strengëm. Ja, shi sirri. E di që e ka provuar dhe në një datë në mirëditë. Foto me nevina shtyllën, mos të vizë, mos të vizë, bëjmë gjithë foto me nevina shtyllën. Po ka një gjohë, Manush, okej, bëne foto në ti, po të tregoj gjatë veçanë që nuk e dini ju këtu. Cila gjatë veçanë? Në vitin 1978, pra ajo periudha e vallës sartë me Frant Vorfi, më vonë vjetë në Davagjini. Dhe Davagjini do t'a ketë rekte, e ka re. Se kjo është fejur me djallin Davagjinit. Koreografia famshme, të cilin ne sillim kujtes për mes vallës nusës që do t'jetë pak më mrapa. Pra, kjo do të martohet me veshin miritore se është nuse mirdite. Mos e ish më, mbaj! Ta një të dasma e famshme që e ke me rakti, do t'a marrë dhe kapelë. Jo, do nuk e ishme nga kokën e vina. Ta një që t'a marrë pak vetën unë nga e gjithë kjo surprizë që më bët ju mua, unë po pi pak uj bora, që e kemi gjithmonë prezent në tryezën tonë dhe në fakt në tryezët e gjdo shqiptari, duke qënë se përdor teknologjin më të fundë, duke ullur në maksimum impaktin në mediset dhe duke ruaj tërburimi natyror, dhe gjithashtu kanë ambalajët të cilat janë të përshtachme për riciklim. Daj, nëse do një të bëni një zjedhje duke provuar kështu shien e vërtet të ujtë të freskët, këtë cilësori dhe të pastër, mbi të gjitha një zjedhje për mjedisin, duhet të zjedhni pa tjetër ujnë bora. Do të ndjekim tani. Pra, do të bëjnë një dërhyrje. Po. Në dasma, një nga gjërat më të bugra janë sajdit. Po. Sajdit janë shumë interesante. Në këtë dasmë, se gurën populore, ne kemi sjellë dasmën e bugur të mjedisit, janë nga dasat më unike në gjitha bashkimin bashkëtare. Kështu që kemi ardhur me disa sajdi. Po. Një sajdi e keni nga kryetari i bashkisë tani, që është stema e bashkisë Mirëditë. Okej. Okay. Mund të thojë dy fjalë. Okej, okay. Është e punuar në filigram. Manush, kjo është stema e bashkisë. Kthe nga kamera ta shohi. Ta mbajon? Stema e bashkisë nga kamerat pak. Tregon nikosisht edhe stemën e arbrit. Është shteti i parë të arbrit të në rreth 800 vite më parë që në fakt u ngrit në Gëziç në Mirëditë. Përveç stemës së arbrit, që është po shumë e bukur. Shqiponia. Kemi nikosisht një tjetër simbol që është kampanela e kishës ose e abatësisë së Oroshit. Të dyja bashkë simbolizojnë edhe stemën e arbrit ose stemën e bashkisë Mirëditë sot. Faleminderit kryetar. Ndërtu historia. Me qenë se jemi te arbri. Po, sot se keni vesajdisje. Po patjetër. Me duart plot. Me qenë se jemi te arbri, sa shumë interesant. Se Mirëdita ka historinë e folkut, po dhe historinë e verave, se nuk mendohet që dasmat mund të jenë pa verë. Edhe ne vim me verën e arbrit, që sot është e certifikuar në të gjitha vendet e botës. Ato do e konsumon gura popullore, nëse po gati maestro se kemi pesë interesante. Ka shumë e bukur dhe kutia. Edhe një tjetër po ja japim ne vinë si nuse që do kemi ne nuse të një ditës. Faleminderit. Dhe arbri më pëlqen si emër. Pastaj aty për të u japim gjithë ju panelit. Po ku ja kanë gjetur gjithë. Ndërkohë që ta mbani
se kanë shumë rëndësi jo vetëm gjërat materiale, por këto gjërat shu që janë të shkruara, e shkruara mbetet, a kupton ti? Është një libër i Mark Jokes, 100 zambak mirëdite, ku përmbledh dhe këngët e dasmës dhe shumë këngë tjera nga më të bukura që ka bën mirëdita. Dhe Mark Gjoka duhet përgëzuar dhe për këtë drejtim fantastik që i ka bërë kësaj radhe më mirë se çdo festival Gjirokastër. Faleminderit. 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 Gjyse, çka ke pru gjyse? Se edhe shi tani, fillon sa i ditë. Ne nuk hedhim lek mes, a ke vurë ca dasmë? Jo, jo, jeni tamam, jo, jeni. Kan prizë. Çka ka sjell? Çka ka sjell? Prit, hapi çka ka pru kjo, shi. Tepër simbolike të vogël. Po. Por është diçka që e kam punuar me duart e mia. Mikrofon? Po, ma çik mikrofonin. Ma afroj mikrofon, të dhëm shpet një mikrofon. O, çorape të kuqe për maestro. Edhe e di për i ka për maestro në këto. Maestro! Po vajzë e vogël, maestro. Maestro, urdo maestro. Faleminderit. Pe ka pa për gocën e vogël. Faleminderit. Për gocën e vogël, maestro. Po, në lumë që në këto shiftu. Po që, mi a gjë, o shishë shi, me po, ma në shi. O, zot, divrit, ja ula divrit, faleminderit. Perfekti, këto tjera, të vazhdoj me këto, qaj ke? Saj lusës me e janë. Cilët tjera, këto. Faleminderit. Urdoro dhe ti. Faleminderit. Edhe, që kemi këto? Dhe, kusht të ke, ta kim maj parje për nusë, për grune, dritan hoqës. Të pranarit mitik të top channel. Bravo Zonja Mbjolca, pa merak fare. Bravo Gjysi, i ke faleminderit. Qelluar, i ke qelluar. Faleminderit shumë. Mark edhe un kam. Dhe do ta mbyllim ashtu si. Jo, të marrë unë një dhurat nga miku i unifundit dhe kjo është dhurata e fundit për sot. Ne vila të kërkojmë pjesë. Kto janë? Jan dy libra, njëri amanet me këngët që kam shkruar dhe barabrame me të dërgime. Faleminderit. Faleminderit për jush. Kjo s'ka nevojë se ti e ke mikrofonin. Ecim në vina, ecim se duhet atmosferë dhe muzikë. Ne kemi një këngë dedikuar poetit Gjok Beci nga mjeshtri i madh Mark Gjoka. Sa herë penën merr në dorë, i kanë guri lotë malë, i gjithë hëna në valëmorë, dizë tjeli në qamëri. Yeah.
kryetare, ja që të mbyllim mirë ditën, falemderit, jemi nga grupet më të bukura që ka kaluar në gurën popullore. Falemderit kryetar. Falemderit Gjergj, gafrojmë këtu. Falemderit Gjergj, falemderit Gjergj, falemderit Gjergj. Ishte kënaqësi e veçantë, ju kishim të gjithëve sot në gurra popullore, megjithatë nuk do të ndalemi këtu me mirëditën, do të jemi edhe në të bëftë të mirë, kështu që qëndroni me diell, vetëm pas pak rikthehemi sërish bashkë. Një tjetër ditë, një tjetër destinacion me pilotin, qëtësor Farura. Të siguruar me rrip sigurimi po, si që donë si policia rrugore dhe rregulloria e transportit rrugor. Jemi rrugor. Për mirë ditë, qëtësor, ke qëndë njërë në një nga zonë atere, mirë ditës? Jo. Të të vërtetën e vina gjithmonë më ka të rrequr vëmendjen, kjo pamja ka që interesante i ti shkëmbit të në pjesën në zonën e mirë ditës. Nuk kam shko në njërë mirë ditës, shara e parë që e kaloj këtë urë edhe këtë lumë. Por sigurisht që do të jetë një ditë mbreslënëse, duke marrë parasysh. Ka premtuar edhe gurra popullore, patëm të kemi shumë interesant. Kemi edhe pak gri, shpresojmë që edhe qiellin e kemi gri. Besoj se ju jeni kënaqur edhe jeni argëtuar jashtë masë gjatë gurrës popullore me ngjyrat. Pa kontrolloj pak, lutem, me telefon. Sipas hartës. Po, sipas hartës. Atëherë po marrim djathtas të sa kalojmë lumin dhe vazhdojmë drejt restorantit, por atje kemi për të gatuar dy receta. Kemi dy receta që do t'i mbajmë surprizë për momentin, por do vizitojmë paraprakisht disa pika interesante që na ndodhen rrugës. Atëherë do të prezantoj vetë. Amara. Jo, mendova se do të tregonin pikat më interesante të qytetit për gjithë ata që do të futen në këto zona. Turistë edhe. Po tani për shembull jemi afruar në Rubik. Okej, okay, tani jemi afruar në Rubik. Do të tregojmë disa gjëra hap pas hapi. Po, në rregull. Tani që tërë kemi mbëritur të kisha e shërbumit? E shërbumit, po, kisha Rubikut, një kishë gati 900 vjeçare, edhe me histori dhe me afreske shumë antike, shumë të bukura. Por... Dhe pamin e ka fantastike nga këtu sipër, pra ne është një nga destinacionet e gjitha tyre që kalojnë në këtë zënë për të udhëtuar dhe për të zbuluar pak më nga afër. Dhe ti këtë sa kuriozitet e tjera që do me thuash, apo jo? Po do të tregoja pak, dhe duhin ka po, një pamin që është po, pak më lartë më duket se duket. Atëherë në vina duhet të tregoj edhe diçka shumë interesante. E shikon këtu objektin e vjetër me gurë, ka qenë interesant, e pamje të parë i rënuar. Kjo ka qenë furra që ka shërbyer për këtë zonën këtu. Kjo ka qenë një shkollë e jezuitëve ku studentët ushqimin e tyre përgatiten nga kjo furra këtu. Pra, meqenëse jemi edhe në këtë sensin të bëftë mirë, edhe një furrë gjatëm. Po kishte edhe një kuriozitet tjetër, ku nuk e di nëse e mban mend që në datën 10 dhjetor 1912, 3 ditë pas shpallës pavarësisë. Po, është ngritur për flamuri dhe kanë qenë 2000 burrat armatosur, cilët kanë festuar pikrisht në këtë ambient dhe në këtë vend. Dhe furra sërish ka shërbyer për 2000. Sigurisht, pa një furrë edhe pa një të bëftë mirë dhe pa pak ushqim nuk mund të bësh historinë. Pa një gëzuar nuk festoj edhe ngritja e flamurit. Ne vina tani të dhash fjallën që do të tregoj edhe vëndin zonën ku ka qenë fabrika e pare për punimit të Bakrit. Pa dhe të më zbulosh pëse e ka mund ka ish kuriozitet për të parë. Po, sepse Bakri ka pas përqindje të lartë floriri. Aha. Dhe kjo është uzina, pra në 1937 në morëm vesh, ka ndodhur kjo një kompani italiano-shqiptare, kanë realizuar për punimin e parë të Bakrit. Po tani edhe masat e sigurisë kam idem për shkuar deri te Ari, do kanë qenë çik fortë, po tani e dilte kushdo. Tani te Ari pa 4-5 çelsa ne vina nuk shkon dot. Minimalisht 4 deri në 5 çelsa janë dashur për të shkuar deri te Ari. Por ka pasur edhe një moment historik në kohë krize urie, që Shqipëria ka vuajtur në ato faza të burgosurit e spaçit, pas kanë punuar me ritme shumë të forta për të rritur sasinë e prodhimit të Bakrit, për të nxjerr floririn dhe për të realizuar blerjen e produkteve ushqimore në
në botë, siç ishin vaporat me grurë etj etj. Plus edhe është dhe bazë furnizimi të tel fabrikës telave të Shkodrës, uzinës telave të Shkodrës. Hajde, edhe një pamje shumë e mrekullueshme. Por kanë punuar njerëzit në vina. Edhe sot besoj që Bakri përsëri është një ndër burimet kryesore të ardhurave të shtetit shqiptar sepse ka përqindje të lartë floriri. Madje edhe depozitat e floririt të Shqipërisë në Zvicër kanë ardhur nga këto vend burime minerale. Nga prodhimi i bakrit këtu në këtë fabrikë. Po, te këto gjërat e vogla kështu me si kuti, me pak. Hajde këtu sa do biesh. Ja, deri këtu se s'ma mban shkoj deri më poshtë. Okej. Krijimit të zhguri këtu që mban kupën e jetës, në këtë kupën e jetës që kanë këndur emrat e qyteteve ku ka më shumë shqiptarë në gjithë botën, këtu kemi simbolin e bashkëtesës fetare dhe kemi ujin e kupës jetës. Ja, ky është uji i kupës jetës. A do të dhe veçanta? Po jo kështu. Dhe veçanta është që është në oborrin e një kishe apo jo, të gjithë simbolet e bashkëtesës fetare. Pra vazhdojmë edhe një herë të tregojmë gjurm që bashkëtesa fetare në trojet tona është kulturë shumë e vjetër. Jemi shumë të gëzuar sepse sot po sjell konflikte të mëdha vetëm kjo çështje fetare, kështu që ne ruajmë ekuilibrin. Atëherë edhe një herë për të gjithë teleshikuesit uji nga kupa e jetës. Në fshatin Katund i vjetër dhe kemi lënë një recetë mister deri tani, megjithatë nuk është dash mister qetësor se po ta dish ti, në gurra popullore kishim në tavolinë edhe petullat e famshme dhe petullat i grin deri në fund të programit nuk ishte mbetur më asnjë. Atëherë shpresojmë që unë në vina të mos konfliktohemi gjatë fazës që gatuajmë petulla, sepse në vinë me në vinën kapesh kur bën petulla me mjalt. Por kemi këtu një shefe e cila do të na ndihmoj, zonjën Age. Do të na tregoj se si qysh tep, ne do përzijem miellin, vezët dhe në vina. Mjaltin, ja, këtu do e kesherrin me mua, të më mbash mos të ngjojin çigishtin. Atëherë edhe ne mund ta provojmë pak. Po qetësor, po nuk bëhet më remburi dhe ot. Po okay. Tani ku do vesh me atë gishtin? Mjalti, po, mjalti ishi mrekullueshëm, dashur miq, si çdo mjalt. Atëherë, si mendon vina, do të fillojmë direkt me përgatitjen. Aki do na tregosh pak ingredientet dhe një herë të gjitha pas hapi dhe të nisim më pas me punën. Pjetat do i bëjmë për 10 persona. 10. Sa jemi na këtu ne të tre, këtu 2. Ti e sa për 10 jemi në rregull, do gatuajmë vetëm për ty. Për 11. Atëherë dikush do të hajë një petull më pak sepse jemi 11 vetëm. Cilët më mbas do të ulen dhe ne do të shijojmë petullat me mjalt. Në Katundin e vjetër. Tua bëjmë pak edhe zili atyre që na ndjekin. Në vina nuk e di nëse dëgjojnë edhe këtë zhurmën e lumit, zhurmën e prrojit, që e thon këtë zhurmë e ujit. Mora vesh pak më parë nga disa moshatar, cilët janë ulur aty më poshtë dhe janë duke shijuar ushqimin e zonës. Janë këtu pas kanë qenë 14 mullin. Pra, po, mullin të cilët bluanin përgjithsisht bismin. Pra, gjithë zona përreth në këtë pellg vinin këtu. Dhe pjesa më e madhe e mullinjve ushqeshin në këtë mënyrë. Pra, nëse, domethënë si ishte burimi i fitimit, ta sqarojmë edhe këtë. Në momentin që dikush sillte 2 thas me misër, për shembull, sa mora vesh shumë sa, mulligjiu bështe 2 nga tasat dhe i fshinte kështu prof, dhe kjo ishte duhet fshir që të ishte masa fikse. Ishte masa fikse dhe kjo ishte pjesa e cila ishte burimi i fitimit dhe ushqimit për zonën, pra mulligji ushqeshin në këtë mënyrë. Ke pak qëtë që këto historit kështu me biznese, me këti pak. Po shko sa interesante, jo. Jo, shumë e veçantë, është realisht. Mullinjt, atëre, për të ndërtuar mullinjt me ujë, në vina ka nevoj se zbën që të ndërtosh edhe ura ku do komunikojnë nga do kaloj ujë. Në atë moment, ke shpikur urën. Pra në momentin që ke shpikur urën, nga një urë e vogël, një urë të madhe e bën shumë kolaj. Me gjithë të histori projekt. Më mori uria mua, okay, do i futëm i punës. Mjellin e kemi këtu për 11 persona, mjaltin e kemi për 20 persona, sepse mjalt do hanin në patën. Skajgja, atë që të pronë do ja gjemë vëndin, pa mera. Sigurisht. Si është përgatitja atërek? Uin? Mari mujtë dhe jedhim kripën. Një majtë uge kripën. Dhe ti bëjmë në punët, se ne jemi miqtë edhe veç nga urdhëro, se kështu e kemi bërë shdo,
në çdo vend. Për afërsisht do të thyej, do të hedh këtu apo. Për afërsisht sa krip kaq. Më pak. Edhe më pak. Pak qetësor, pak, pak. Un hedh. Vezët i hedh këtu age apo jo? Atëherë jemi të dy në të njëjtën kohë që po punojmë sot. Nevina ka bërë përparime të jashtëzakonshme në kuzhinë. E ka një ritëm fantastik. Po thuaje një fjalë të mirë, po. Thuaje se të gjengjë të shkretën. Dy, shpresojmë, vetëm dy. Shpresojmë që pjatat e radhës ne i gatojmë unë dhe Nevina. Bëjmë një çfarë pak duam? Po. Ja, ja se marr këtë të qetësorit. Faleminderit. Atëherë Nevina, çfarë pjatë do të kombinojmë një herë bashkë, do ta shpikim një pjatë. Qetësor, mezi po pres akoma të vitë shtëpia jote të ngatuash në një gjë kështu. Po jo tradicionale, ndoshta çka ke ti? Po ta kanden. Atëherë ato do të gatuj për Nevinën tartuf deti, pra gjëra që nuk ka nevojë për gatim, pjesë do të hanë gjallë. Vetëm nga emri, po. Ose domatet siç të kam premtuar, domatet e detit do të bëj, ose kandilin. E morë vesh, më interesante. Kandilin, aq sa të djeg, do isha shumë e lumtur. Ka haja një kuriozitet për kandilin dashur miq, 300 nga specjet me jetë më jetë gjate, njëra është breshka, dy është peshkaqeni dhe gati afër pavdekësis që nga kandili. Kandili. E cili ne do ta gatojmë në makaronë. Që kush e di sa ka para i shkretit i fap do e presësh edhe do e gatuash. E kemi okay? Okej. Atëre ujin. Hedhim te ujë. Ta hedh te ujë? Po. Okej. Atëre fillojmë trazimin. Nevina, mund të të pa, mund të të pa kujit e pjata këtu, lutem. Ta marrim dhe kaq se kanë. Po, ne jo se jemi koronacer, kështu po jemi. Është e nevojshme larja e pjatës deri në fund. Se të shpërdorojmë. Se është produkt vezë cilësore e marr atje. Atëre ne trazojmë këtë. Trazojmë këtë. Ja, she, më vë mua në pa, si e trazoj, se trazoj mirë, nërkosh i që mjetë merë për vete. Urdro, ha. Shto e vë mjelin. Shto mjelin që të farë? Atëre, me lukë apo me dorë? Me lukë. Edhe me dorë? Ka në një problem? Si të doj e barda zemër? Dhe të hedhim këshu, për petullat e mira, mjeli duhet hedhur nga dalë, që të mos kryoj kokriza. Të mos të këtë kokriza. Këte, dim ne se... Po ma hove gjusmën mua. Okej, me mjel kemi punuar... Po, vazhdimisht në shumë produkte që kemi me prezentuar. Me thëmë drejtën, nuk është se kemi patur në një dërë tani recetë pa përdorë pak mjel, pak vez, pak. Bo, mjaftushëm si to. Edhe pak. Edhe pak. Qetësor, do e ndrojmë pak, unë të hedhë mjelin ti ta trasë. Okay. Se u lodha. Ke shumë të drejtë. Atëre, vazhdojmë me numra shpejtësia. Hajde, jepi ti, unë hedhë mjelin. Po, edhe pak. Atëre. Shtojmë dhe pak mjell? Edhe pak. Jemi gati. Shtojmë dhe pak. Shto Nevina dhe pak. Shto. Atëre, uji nuk ka nevojë që të jetë i ngrohtë apo uji temperatura ambienti? Temperatura ambienti për gjithë ata që duan të bëjnë fetullën tipike të krahinës këtu. Katundit, po. Duhet të shtojmë mjell akoma? Edhe pak. Ja, këtë punë më vinte mami mua, kur isha e vogël, më bënte sikur unë po bëja namin dhe po gatuaja, në fund babi ti thoshte goca i bëri, po gjithsesi. Po, Nevina duhet të nxitojmë sepse kushtet klimatike, ne kemi vendosur që kuzhinën të bëjmë ta bëjmë jashtë. Gatuajmë në natyrë, do përshtatemi me të gjitha. Dashurmi që herën tjetër do të na shikoni që do të gatuajmë në përshi. Keni për ta parë, nuk e shikoj. Në momentin që përfundon përzierja, çfarë procesi tjetër ka vetëm për të skuqur? Për të skuqur. Po nuk na mbetet shumë punë. Është mjaftueshëm. Okej, në rregull. Po mjaltin ne kemi për në fund për ta. Nuk i hedhim dot pak mjalt tani. Atëre, qetësor, ti merr petullat, unë marr mjaltin, rrugët tona ndahen këtu. Atëre do ti vendosim. Ti ke gati për të skuqur. Dikush duhet të shoqëroj Nevinën sepse Nevina ka tasin me mjalt. Hajde. Ja dhe pikat e para të fiut fillon të shumish. Atëherë, Nevina, ka nevojë për pak qumësh? Se kemi mbetur pa shtuar, sa qumësht njerë, na duhet edhe zonja Aget, na thuaj stop. Kur duhet bëjmë stop? Stop, kaq. Stop, jo ka mramanë, stop. Se unë zituam nga që na filloj shiu dhe haruam të shtonim qumësht, tani e kemi gati fare, direkt për skuqe, që të sortë ta lotu punën e vështirës si gjithmonë? Afër zjarit? Okay. Si të duash, ti do të jesh në momentin e ndrëmjes. Unë do të pres gati, do shtroj tavolinën. Pasi në mjalt, ku e letë vëtën? A, s'ta të regoj. Ma duke se nga ka unë pasi në mjalt. Qipin e kam fsheur. Të ruaj mjaltin. Do i skuqesh ti, edhe unë po bëj gati tavolinën. Ja, ku është dhe tasi me mjalt. Po pse ja solët, mërë, pse ja solët, okay. Poshtër, pas kam puqin nga brënda, më bëjnë. Na ruaj mjaltin se ka shumë njerës që po i tërmojnë.
të lumshin duart me petullat e pas ke bërë. Ja, Leri, këto ti. Këto qa po bërë në vina tani, të lumshin duart. Apolina është plot, mish, byrek. Gjithashtu janë buka enorme, është buka e pashkëve që me sa kemi dëgjuar këtu në zonën e Mirditës rrëshën e të qanë. E bëjnë në mënyrë më të veçantë në gjithë Shqipërinë. Buka e Nisrit, buka me Terezi, djati, po, buka me gjërat lartë, djati me cilën mund të hajmë petullat. Byreku me arra, byreku me kungull, çfarë kërkon më? Atëre dashur miq në vinash. Të ngopesh me gjithë të mirat. Jepi. O e ka fshefur mjaltin për ta marrë me vete, o nuk e di ku e ka çuar se e kanë ngrënë mjaltin. Unë pa mjalt, petulla pa mjalt, unë nuk haj. Ka marrë deri këtu. Ke dash që dhe mjalt, po ti nuk ka. Petulla me mjalt, lutem shumë. Petulla mund t'i hajmë edhe me djath, në fakt me djath dhije. Me djath dhije që është i mrekullueshëm. Të lutem në vina na nxirr mjaltin. Po të them shumë. Në dy lugët, kjo është lugë e mjaltit, më thanë, po unë do përdor këtë. Ue, ja ku pas ke mjaltin. Nuk kam mjalt për ty. Me nxirr mjaltin, vendose aty. Ja ku është mjalti. Hajde, na bëf të mirë. Na bëf të mirë. Po tani. Ja, do ta afroj të bëshak. Ne do ta fillojmë nga petullat me mjalt, dhe do ta përfundojmë me mishin. Pra do të funksionojë në të kundërt kjo tavolinë. Ta nisim me të ëmbël. Nisim me të ëmbël. E ti provojmë pak nga të gjitha. Okej. Atëre gëzuar nuk bëjmë dot, se jo bëjmë dhe gëzuar. Ti provojmë një këto petullat e mjaltit të shkojë, qetësor, po bëjmë petullat të zotmëre. Quhet i marrim kështu me dorë apo jo? Se tani unë kështu jam mësuar, që më thonë merrim me dorë çion. Si po si quhet? Quhet edhe nota 10. Ç'kemë të? Bravo, nota 10. Me ujë do t'ja bëjmë gëzuar. Gëzuar dhe do e provosh një kaç ato petullën apo e kemë merak? Se vetë ke skuqur, ai ke skuqur mirë apo jo? Që të mos dukem unë më kështu me pirun. Me Po edhe mjalti që nga mjalti i vjeshtës. Me këtu të hash. Ka e tini në zonën e Mirditës me të vërtet për të provuar. Nga time tradicionale të veçanta, të shishme, gjithë të mirat i lamë të themi pikërisht. Më lë pa fjalë. Tani nuk na mbetet gjë tjetër të themi, besa. Na bëftë mirë dhe ju bëftë mirë gjithë ju në shtëpia tuaj dhe shihemi të dielën ardhshme. Ja ku takojmi në trotuar, dashur miq, ju prezantoj zyrtarisht dy personazhe, Gjira Spansën dhe i dyti Avokat Gjelën. Me një dorë drogjitje presim në trotuar gjithmonë të kënaqur avokat kur të kemi këtu. Më të shmëndën gocat dhe çunat, por sidomos më shumë vajzat, kur do na vi avokati? Çfarë ka që të kërkoj këtu shumë avokat? Fjala është. Ju nuk e dini që dashuria është fjalë, ju më duket se e dini seks. Se e pas na harru jo, për ta momente trotuarin se si është të Avokat, të lutem, kam një mikesh që është nga Prishtina, që është Gjira Spanca, ta prezentoj zyrtarisht, do doja ta nisja me ato përcaktimet që i bën ti për llojin e bukurisë dhe për karakteristikat vizuale. 10 sekonda avokati për shtron Gjirën. Ke kështu beauty, ke bukuri aktoriale. Aktore je? Jo, nuk jam aktore. Dil në skenë. Me vërtet? Po. Ja vlen, ë? Në çfarë roli për shembull? Mirë, roli do ta gjej regjisori dhe është edhe drama ose ai skenari filmit, por ti duhet dalësh në onë ekran, onë... A shë më manush që a kënë staff, ma more në qavë, ka se kaj shduhet të tani dhe thëmë gjithë javë... Ika unë dhe të bëj filmit në të parë. Një trotuar për mos të umbur me miqë të anë, dashur miqë, Riola, Ronaldo, Klea, Elios, Fation, Armela, dhe autore e trotuarit Dea Vjeri. Përshë dhe e cila për sot në bashkëpunim me Ronaldo. Autorstik shumë më. Xheloz. Je xheloz sepse ju konsultoheni bashk, po autorsinë e ka. Po do t'ja jap meritat edhe unë. Faleminderit edhe Ronaldon që më ndihmon që të zgjedhim tema që janë gjithmonë pikante dhe i përshtatshme. Çfarë temë keni zgjedhur për sot? Dyshja juaj. Sot kam zgjedhur temën a ndikoni vestimit e vajzat të bukura në rritjen e ekonomisë. Për ta shpjeguar edhe pak më tutje. Kemi trendin influencer si fillim, por do t'i manush që bizneset tani nuk kërkojnë vetëm influencer, por takova një mikun tim që ka hapur një biznes të ri dhe më tha, më gjejtë sa goca të bukura, tha që të jenë, të vinë, të konsumojnë diçka aty të biznesim. Tha shpo që dojtë ashtë të gocat e bukura aty? Po, tha në qovë se mbushet ambjeti tha me gocat bukura,
rritet biznesi. Po kjo është vetëm për lokalet, pa, apo dhe për një fabrikë oficinë kudo. Do të thënë, ta sqarojmë të. E kalove sure krasë. Lokalet, Londrit e të tjera, përdoti që edhe si pas një studimi shkencor që ishte bërë, ambjente në të cilat ishin të punësuar njerëz të bukur, ishin ambjente të cilat kishin rendimentin më të lartë të punës. Pra atje ku ka njerëz të bukur, dhe sidomos vajza të bukura, rendimenti punës është më i lartë. Tani a është kjo një gjë normale? Dhe tani unë do të përgjigjesh aty me atë që bën ti kur takon gocat në sociale. Të gjithë gratë dhe gocat janë të bukura. Absolutisht, që të gjitha gocat janë të bukura. Po. Kështu që këtë dallojmë tani. Të gjitha vajzat janë të bukura. Po. Jo të gjitha, se ndryshe s'do e shani njëra tjetër, Manush. Më shumë tir, më shumë ajo ashtu. Kjo është pak sfondi, të gjitha gocat janë të bukura, jo të gjithë njerëzit janë të bukur. Po nëse mos kalojmë atë tema. Jo, tani është perceptuale. Atë është pas që ka kapi. Apo vetë do dua nga 10 sekonda fund ditë. Elios, nuk janë të gjithë bukur. Elios, në punën tënde prezenca e gjërave të bukura, çuna gocat të bukura, e rrit rendimentin po apo jo? Normale, s'bëhet laf. Që të thotë? Rrit gradualisht. Po ti një soje ke çat rrit ty? Po një trup i bukur e fërkon më bukur e bën më bukur. Normal. Vetë ato fletë. Elios Aksulit. Klea. Atëherë në fotografi, në modeling duan patjetër vetëm femra dhe meshkuj të bukur, kështu që e vërteta është bukuria shet. Dragoti. Siç thon, e bukura do shpëtoj botën, kështu që ti je estetikisht e kuruar, ti je e bukur, është gjë që njerëzit ti motivon, por nuk është vetëm ke tipare që t'ka falur Zoti, por duhet të kujdesesh edhe për trupin tënd, edhe për paraqitjen dhe për çdo gjë tjetër. Kështu që normalisht prezenca e njerëzve të kuruar estetikisht gjithmonë e bën ambientin më të këndshëm për të punuar. Eriola? Unë mendoj se rrit rendimentin, por ul cilësinë në raste që bukuria është thjesht fasade jashtë. Pra duhet të jesh fasadë. Ah, fasadë. E zbësh të jesh më shumë fasadë. Kur ta di shpirtin e ai, vetë shikoj njerëz si portret. Po, faktikisht jo shpirtin, trurin. Faktikisht në marketimin e gjërave dhe në influencer nuk ka as pak rëndësi trurin. Ja, pa eksperiencën time, nëse është e bukur, ke flirt me të. Po. Dhe vjen një moment i caktuar dhe o flet si kur tjet ignorante, nuk vazhdojnë loja. Po qërë, edhe kjo ndodhë dhe, edhe ajo për burin. Edhe në asjetë. E din për qërë vjen keq, që janë gjithë këta me shkujnë panel, vetëm avokat në gjela flet për flirt. Këta kanë rëndë gjithë. Ma nuk i rrallë të jakë. Kam rezervuar një surprizë të do para po pas debatit. Në me. Në mirë sa nisim start. Qa surpriza, të mesaje? Në mes. Jo, pastaj atë. Okay. Jep një koment dhe ti për këtë. Kjo po tashi Manush patjetër që studimi është shkencor dhe është real shkencor se e kemi parë bashkë me Dian. Do të thënë, ku ka prezencë? Po pra po, se unë e shoh edhe një gocë e bukur bën që dikë që është gra. Edhe na sjetas të punoj shumë mirë. Unë shoh në aspekt personal, për shkakun jam më i bukur i të diellit. E di ku ishim te njëri palestër. Po të shkonte një gocë e bukur atje, gjithë mesh do të vinin ardhë dhe vazhdoi me personalisht. Ta çojim personalisht vetëm, domethënë unë më shumë motivim. Ta çojim në origjin. Si në origjin? Këtë kriticizmin. Lutem. Pyetja ime është kjo. Ha. Pse një pikturë e bukur është shtrenjtë dhe një pikturë keq është e lirë? Jo, pikturat abstrakte janë të shtrenjtë. Kjo nuk funksionon sepse ka shumë piktura që si janë bukuria, shiten shumë shtrenjtë. Bukuria. Unë respektova avokatin kur foli. Lutem respektoj dhe ai ta mbaroj fjalën pastaj po, të flas. Jo, s'kisha gjë më. Jo, po ta mbaroj, unë respektoj gjithmonë. Unë personalisht, historikisht e kam gjetë vetën ma shumë motivim për shumë na Instagramin, na TikToku, vetëm kur shikoj femra të bukura, motivohem nëse do e kisha për shumë mos të bëja sot do vetë të bistër vitje, se zbën. Pra, shërbeni i rastit. Motivohem pa fund, dhe kupton në femrat e bukura. Femrat e bukura motivohen edhe femrat e tjera. Unë për vete personalisht, kur shof një vajzë që është e kuruar, e kujdesur, më shtyn që edhe mua të mirë mbaje më shumë, se sa të lë vetëm pas dorë. Jo, kishim këtë femër, por pse më motivojnë vetëm ke rritja e rendimentit të punë, ke proletaria e gjë. Edhe në punë, kur ti ke një kolege të kuruar, do edhe ti të jesh në nivelin e saj, nuk do të jesh më pak. Kështu që ndikon edhe tek femrat edhe tek meshkujt. Janë njerëz të kuptuar. Experience personale, fjala bie, mua më thon vazhdimisht që zero, po, vetëm për veten time. Mua më thon vazhdimisht do psohu se në ekran, bëj sa muskuj se në ekran, se ekrani detyrimisht do njerëz më të bukur, të cilës unë nuk e besoj. Ti bukur edhe pak edhe pa kilë edhe me kilë gjithmonë kam shkëlqyer dhe gjithmonë kam qenë mirë në atë time, kështu që jo domosdoshmërisht bukuria shet gjithmonë. Shet produkti, shet brumi, siç ka thënë dhe Blera. Po përveç asaj, a mos ndoshta kjo është ajo që sekond, ti nuk shkon akoma më lart. Dua të një perspektivë tjetër, ajo që ti nuk shkon më lart.
nuk po shkojmë lart për çfarë? Për shkak të peshës. Do të thotë bukuria, po. Që ti po thua mua s'më ka më shumë. Me që ti je dobët, po ta lëm ty radhën. Ti kthemi biznesin në moment i kemi temën. Pamela, fal, Armela pastaj direkt avokati për rezumen. Që ti kthemi temën, unë doja të jepja një perspektivë tjetër biznesit, kam përshtypjen që imazhi është prezantim, dhe çdo biznes do donte ta marketonte apo ta shiste produktin e tij me imazh të bukur, që rridhi mirë të dikonte edhe te produkti. Prandaj, influenca e një njeriu që ka prezencë dhe është i bukur televizit në ekran, me pa tjetër që do marketoj dhe produkte në mënyrë me fishe. Në ekran, më falë, mos e ka të shumë, dasë për mënyrë në ekran. Në ekran, por edhe në jetë përdiqme të këtë biznesë. Më falë, dasë, zonja autore, po dalim nga tema, mund të fusësh pak në linjë? Po, do thosha përpos kësaj, kur them që andikon investimi në vajzat e bukura në rritje në ekonomisë, unë do të alit pak edhe me atë që ndodhi të programi përputhe në fakt, që ishte një djalë, i cili donte të jo ti investonte, po donte ti dhuronte një shumë parash asaj vajzës për shpenzimet e veta ditore. Pra ka djem të cilët paguajnë, investojnë në thonjza, që të kenë vajzat të bukura në tavolinë, që të ketë partnere për prezencën e vete të tjerë të tjerë. Unë doja ta lidhja pak edhe me këtë. Temën. Temën, po. Avokat. Paguhet bukuria. A mendon se është normale për shembull që të marrësh një vajzë të bukur të cilën do ta kesh partnerë dhe ta mbulosh atë që në takimin e parë ti dhurosh një shumë monetare dhe ti thuash urdhëro këto janë për ty, për shpenzimet e tua ditore, se kjo është një gjë që ndodh në shoqërinë tonë, përderisa ndodhi dhe në ekran, ishte shembulli më i mirë. Merkoj, e kuptova. Është mënyra e gabuar. Domethënë është mënyra pa art. Jo shuma. Dhurata dhuratën e pranon dhe mbreti. Kurse dhurata është gjë normale në jetën shoqërore, sidomos nga burri te gruaja ose nga djali te vajza, se fjala që thon këta jo mashkull e jo femër nuk shkon në bisedë, është low level. Domethënë, o është djalë, o është burr, o është vajzë, o është grua. Pra, bukuria në të vërtet, bukuria nuk blehet në kuptimin erotik. Që këtu do të tregojmë këtë gjë, si blehet në mënyrë në formë erotike? Jo, nësë po flasim për këtë. Që artë. Sepse kjo do të shkosh në night club. Pra, në rego, pra. Ne flasim për bukurin e gruas ose bukurin e vajzës në ambient, në funksion të qytetërimit. Ajo që ju bën shumë për shtypje të huajve dhe estetve që kanë artur, si mahni, unë e dinja, po ata nuk besonin. Një minutë, se neve na kanë luftuar gjithmonë. Dhe tani që vinë këto kohë, që ka dalë dhe vajza shumë në ambjente, më tha mua ato avokata, e diti tha që këtu është që nga vajza me bukur në botë, unë e kam ditur thash, po se këne i ditur ju. Këtu e ke fjallën për në... Për Tiranë, në Tiranë. Tiranë, ha? Në Shqipëri e kështë e fjallën. Për qëne kjo përshtypje? Êshtë vërdeta, është e. O? Vërdeta, ja. Po ti, përse ti mendonë se ato misët botërore, origjinë shqiptare kanë 70% të tyre. Mua më thua ti, nuk të dojnë, nuk dojnë. Jo, jo, të dojnë. Ato kanë origjinë shqiptare. Bukuria e shqiptareve, bukuria e shqiptareve ka filluar ti bëj gjeloz këto, ata që s'na kanë dashur. Ti jemi realist. Sepse shi që ka ndodhë në Shqipëri, me shqiptaret. Kur ne ishim të kështu të me prizuar, me prize frëngjisht do të përbuzur me i fjallë. Kur ne ishim të me prizuar nga të huajt, ndronin ato të bukura tona, ndronin komsin, nuk e tregonin. Dhe njëra thosh italiane se këto ka një gjë. Unë nuk e di këto këtu, po dhe këto këshu janë, do t'jenë, i flasin shumë bukur gjuhën e huaj e vajza shqiptare. Po? Me diksion normal. Ato që kanë bërë 3-4-5 zyjet atje, në këtë prizëm. Pra, duke unisur nga ky koncept, e cila tani është një e vërtet apodiktike, do më thënë e vërtet normale, absolute, që këtu është femra me bukur, është qështja që kanë gjelë të kjo që thonë ju, të nivelli ende i ullët i të ardhërave ekonomike. Dhe kjo... Varfëria nuk është aq ekstreme, por gjithsesi në funksion në raport me Europën e Lartë është varfëri.
Kuptohemi, ata e quajnë varfëri. Ka si perëndimin. Kurse këtu me logjikën ton relative, siç e kemi pasur dhe siç e kemi, ka ndryshim, nuk diskutohet. Roni? Jo, po thoja këtë, Manush, ndikon patjetër dhe ndikon shumë mirë në ekonominë shqiptare. Investimi, po e quajmë, no, si është tema tek vajzat e bukura. Tek e bukura, do të thotë ke e bukura përgjithësi, po fjala bie që një mashkull manush të dalë gjatë verës me një vajzë në jug, se nuk takohet njëri në Tiranë, i duan minimalisht 300 euro karburant. Llogarit 100 euro do ndalën rrugës, do blen ndonjë pije freskuese ndonjë gjë, vetëm 400. Cili ka këmë temën? Prit pra. Jo, dalin ka të drejtë, të thot. Ja, ta mbaroj. Po fal. Vajti në jug ai shkoi. Po. Do haj një drek atje, shkojnë 300-400 euro. Po ti kin veri, mo të bëj hiking ai pse? Në po në jug sa ndesh mota. Ku ti bëjnë takime? Po është shtëpive prej druri. S'është. Edhe pastaj po ndonjë logjikën. 800 euro është dhoma hotelit, 1000 euro, 500 euro se duan luxury manush në fund më shkon, në fund e kuptova që është një gjë shpenzimesh. Darka, pastaj shampanja, gjëra ekstra. Pra vajti një takim 5000 euro. Po këto 5000 euro ky djali që jeton jashtë, po investon në Shqipëri. Dhe një në biznes në Shqipëri. Po dhe kjo vajza ka shpenzime se jo kartieri, jo qërpikët, jo make-upi që do i blej. Çfarë thuash me këtë përfundimisht? Që? Përfundimi është që ndikon për mirë investimit të bukura në ekonominë shqiptare, sepse këto lekë rritet rendimenti shkojnë pra. Në një biznes. Pra, unë që ha biznes. Po shumë se rendimenti më duket se rrit ekonomia këtu. Po pra, apo flasëm a ndikon në ekonomi, investimin e bukura. Pra, përfundimi është që ndikon, mashallah. Edhe diçka tjetër. Gjira ka një opinion tjetër. E thënë nga femrat, edhe mirë mbajtja, make-upet, këto që blejmë ne, për të dukë më bukur, mirë. Për të shkëlqyer, do me thënë ndikon në biznese. Ska ne gjithë keqet e kjo, gjira se qa opinion e ke për temën? Për temën, nuk është që kam nëjë opinion. Se s'ke opinion, ti se ndonë që jo, e bukura blen shet i influencere? Jo, pa tjetër, e bukura ti knaqë sytë gjithmonë, por unë të bukurën e shohë pak më ndryshe. Si e shetit bukurën? Sepse mendoj që... Ana shpirtërore. Nuk ka, pa tjetër që nga ana shpirtërore, po mendoj që e bukura nuk ka disa korniza, sidomos në kohët që jetojmë tani, ja? Mendoj që janë ca femna që është ajo tipike bukura me tiparet të mdhaja, që është shumë e bukur, po mendoj që tani është fut në mod pak edhe ca tipare tjera, kështu që e bukura gjithmonë ndryshon. Nëse para ca viteve mendoj që një gocë si puna ime nuk do konsideroje e bukur, se do të konsiderojesha me tipare shumë të egzageruara dhe mbas se mund të isha edhe jashtë mode. Po, ka ti thaje për kinematografi? Sot konsiderojmë për kinematografi. Për para si jam konsideru në ato, kështu që prandaj që mendoj që... Shumita, kush është e bukur, neve kemi aktore ose figurat të muzikës që ka qenë e bukur ajo para 100 vitesh dhe vazhdojnë të vitesh dhe konsiderojnë e bukur. Si gjira sa ka arreduar shpin dhe ka bërë sa super shpenzimi kjo ozoni dhe kështë qëmë që të na informonte. Tek ozoni ka shumë oferta si gjithmonë. Faktikisht këtë herë vjen me shumë oferta të ngrohta në këtë fillim dimri, ngrohse dhe kondicioner me super çmime që askush mos të ketë ftohtë. Nga data 1 deri më 10 dhjetor do të keni super oferta, duke filluar nga ngrohse elektrike Quartz për vetëm 1999 lekë, kondicioner TCL Inverter A3 Plus për vetëm 26.999 lek, frigorifer elektra kombinat ftohje me ajer për vetëm 27.999 lek, dhe lavatrice Samsung 8 kg për vetëm 38.999 lek. Gjithashtu mos harroni që ozoni gjeni fizikisht në Tiranë, në Astirtin mbi kalimi Ozon, në tregun elektrik, në Gjamlek dhe pran tregut të medreses. Gjithashtu ju mund të porosisni edhe online në çdo vend të Shqipërisë. Mjafton të shkruani në rrjetet sociale të Ozon Electronics, gjithashtu edhe në websajtin e tyre www.ozon.al. Brenda 48 orëve porosia vjen në shtëpinë tuaj. Manush. Jetoni më mirë duke kursyer. O Manush, mua pas lavatriçes më prish dhe kondicioneri. Ti tani do ti ke marrë çfarë 1000 lirë aty. Sot Ronaldo sjell një mini rubrik të re brenda së diellës, ku konsiston? Manush, unë do doja të ulesh edhe ta shijoje të gjithë këtë moment dhe të gjithë të ftuarit panelistëve të trotuarit të shohin mendimin e regjisë patjetër nga Led Walli, ku unë Manush u futa online, atë që ditë bëjmë më të mirë të ruaj njerëzit, ti vështroj ato, ti muhas, dhe thash të shohim pak se ç'thon komentuesit për panelistët e trotuarit. Un po i hap në celularin tim, por dhe regjia do më ndihmoj në Led Wallin e studios, duke i shfaqur ato një nga një. Do ishte mirë ne ti kishim këtu në krah, a okay? Po, edhe nga Led Walli tjetër do ishte perfekt. Manush, ku është Ervini? Pse pat, nuk ka lezet emisioni. Ervini, fon komentuesit. Ne, do të thënë nuk kemi dot një përgjigje për këtë, sepse Ervini kthehet shumë shpejt. Okej, shkojmë te komenti tjetër regjia.
Dua Lipa dhe Fation Kuqari në një fjali. Kjo në fakt rezulton pasi dy javë më parë, Dua Lipa dhe Fationi, Dea Goga, thot aty parë tre javësh, janë vendosur në një titull në trotuar. Se di. Po me një fjali, me një fjali me Dua Lipën mund tjetë Fationi, se a i shef ato festivale që bënë e në verë dhe e takon atje, apo jo? Ndoshta. Ok, shkojmë të komenti radhës. Ore, këtë del gjithë ditën me atë Ilden, se mos se kanë nga tërgë me Ilden, që ka dalë nga shizon topi, se në gjanë Dua Lipës. Kërta, jo, vla, mos mabë një name. Po jo, namës është kolege, është bashkëpëtore. Shkojmë të komenti radhës. Komenti radhës. Nga Dua Lipa thot e Fation Kuqari, se besoj dot si mund të përmëndet një rang vipash Fation Kuqari. E, këta një përgjigje nga këtu na duhet një përgjigje. London Life, që ka account fake. Mare si konsideron ai vipin, unë jam personaj publik. Dhe të thuash VIP sot, është fjalë shumë e madhe, unë jam një personaj publik, dhe ai besoj që më kanë ndjek aq shumë sa që besoj deri diku më ka marrë 10 çikin natë. Kaq mjafton. Okej, mori shumë vëmendje Fationi, vëmendet e ku unë se jam shumë i bukur sot. Por ja shtrim Albatros Rage-n, thot këta botallënte të tjerë kur janë. Janë ata që ndjek ti. Dhe të përshëndesim. Të përshëndesim, unë jam Dea Vieri. I bie na ka thënë të gjithëve. Shkojmë te komenti radhës. Ej, dua përfshirën e të gjithëve ti përgjigjen e këtyre. Manushi ka lidhje politike, po prandaj nuk largohet nga diella. Publiku që zgjuar. Manushi ka çuditë të fortë. Jo, jo, përgjigje, përgjigje. Publiku që zgjuar. Nuk pronunciohet. Okej, ishi nuk e di. Manush të duhet panel lirik, kjo është e vërtet njanar. Manush të duhet panel lirik. Njanar, njanar. E kam plan gati. E kam plan gati. Hera parë që jam dakord me një bjonde. Tani bjonde, ku është Dea? Dea. Kur ka thënë është feja luks, s'ka. Dea. U, ka mundsi. Kur çfarë rasti ka qenë? Po ka qenë të komentet për videon e komentimin që ke thënë që feja është luks. Po, interesante. E kam parë dhe unë këtë. Jam kurioze të shikoj edhe replika, do isha shumë, jam shumë kurioze të dija edhe replikat. Por këtë do të guash dhe a shkojmë të komenti radhës. Respektim për emisionin, më shuat madhin e qenve, thot, të lagjes, vetëm shpushoni, vetëm duke leur, oh, ha, me hej, shumë dashni, thot, vetëm seksin bëjeni aty. Gjela përgjigje. Ka Manush për të... Manush, do të them diçka për Ronaldos. Dy të zgjidhim vetë sa gjëra të bukura sepse ka diçka ne këta njerëz. Gjëra të bukura janë vetëm për mua. Ne këta njerëz që duhen shtym, i shtym të na shajnë. Po afë ne ka dhe shumë komente të bukura. Nëse është një rubrik pikante dhe nuk do marrin gjëra të bukura. Ky ka një synim sepse më fal. Këtu janë mbledh të gjithë budallënt bashkë, thotë një tjetër account fake. Edhe kjo ka një lloj sensi. Si ka një lloj sensi? Si ka një lloj sensi? Jeta kemi më komente? Ua! Ua! Manush, pas ke mbledhur çka kukumjaçka aty, thotë, mësoni dhe dëgjoni super avokatin. Avokata, mi kush komentin ju përmendet, do të një komente. Po mirë, pas më pëlqen ajo kukumjaçka. Se është fjale pa... Fjale pa zgjedhur. Është fjale pa zgjedhur, kështu që... Manush, qa duhet të ishte në vend të fjales kukumjaçka? To që janë këtu, kanë ardhë me konkurs. Si kanë ardhë? Pa tjetë. Kanë ardhë me konkurs, ai rëzon konkursin. E vërtet kjo. Fale, dani. Fundja karameli jam bajt në gojë. Nuk shkon. Ishte dhe një komend tjetër. Jo pëse duaj t'ju bëj këtyre komplement, po duhet jem realist. Njëri është realist. Në një ekip të tillë, nuk mund të fritet për kukumjaçka. Mund të ketë superlativa, mund të ketë superlativa për bukurinë që ca e pranojnë, ca se pranojnë, por këtu shëmtim nuk ka. Ku ka shëmtim këtu? Vazhdoni me mesazhe se Ronaldo do i krefi të gjitha. Dhe pozitive do i lexoj Ronaldo. Po, edhe pozitive. Komentet pozitive, komentet pozitive lexojnë vetëm për mua, as për Manushin. Ka tjera, ma në asil një med pozitiv për vete. A, që ashtë thonë për mua, është më i mirë. Pas ke tjera si, një do best. Ke komentet tjera? Nuk ka më të tjera do i lexojmë në puntatën e radhës. Ju vazhdoni, komentoni. Në puntatat e radhës, e kam një këshill për gjithë ata sepse ka të drejtë në atë çfarë thot Fationi. Mendoj që kjo mund të jetë një lloj ingranimi për publikun sepse ju duket fani dhe gallat që ata të të shplajnë dhe ti të skuqesh dhe të ndjesh kesh. Mendoj që më e bukur do ishte nëse jepni kritika në komente, se ç'a mund të përmirësojmë ose ç'a mund të diskutojmë një temë ose një temë që s'ju ka pëlqyer dhe mund ta ndryshojmë, se sa që të shani personazhet që janë. Do fillojmë ata që më kanë qenë të na shplajnë pastaj. Pavarësisht sa ata të vazhdojnë të komentojnë Manush. Oke, okay, si do shof, me që jemi ke kjo temë, okay. Dhe me që kësaj temë e ri shumir bukuria,
por të cilën në këtë periudhë të vitit kujdeset. Hapi duart. Se kam qenë shoh. Tregoj duart tan parti. Po jo ashtu kështu. Manushi si e bën. Ashtu, ashtu, ashtu. Jo, mbaj kështu një. Në ato duar kalojnë gjithë servitet e Shqipërisë. Dhe ai çai bën celulitit shqiptar ti? A tonifikojmë më radhën maksimum. Gjithmonë është më mirë gjatë dimrit. Pse tani në dimër? Pse duhet 90 orë janë jemi gati për në verë? Jemi gati për në verë, na vjen ai fluksi pastaj zinga të shkojmë. Ku ke parë celulit me shumicë kohët e fundit? Drejt, da jo. Shabi celulit? Të shabi e kam mu këtu. Do t'i të të ku e ka shabi? Këtu dhe këtu. O më lete. A do t'a shofi? Unë tani s'do vitet t'i se në dirë palara. A do të shofi më për jo, të ti nuk kam që unë kam parë dhe lajtë. E jithë se do t'i sindiko dhe emrin tim, s'do t'a mbaj njimin që e të rrët e shia. Drejt vrejtë e Eliosit për të gjithë. Puna, do ajdu t'a respektoj shumë punën e vetë dhe çfarë do lloj vajze që vetë aty nuk mundi të tregoj ku ka celulit apo kush. Ka rëndësi mos celulit është se kjo krijon jo besim ndaj klientëve të Elios. Po celulit është mirë mbajtur fazë anonimati është perfeksion. Celulit është mirë mbajtur. Ai më vjen shapin për arsye. Nëse femrat nuk janë perfekte, vendi i dur është Eliosi dhe nuk jemi perfekte, po do bëhemi. Faleminderit. Elios po gati se të pret një muaj. Jemi në mbyllje të pjesës parë të kësaj teme. Dea Vieri, më trego dhe çik më shumë. Ku synon dhe ky studim që thotë bukura rendimentin, një prezencë e bukur afër. Po se unë sa ajo thoshte edhe në ekonomi në sektorë të tjerë. Përpara se ta sillja si temë, lexova disa studime që ishin bërë. Për shembull, një studim që më bëri përshtypje ishte fakti që vajzat shqiptare shpenzojnë shumë herë më shumë lek se sa djemt shqiptar, edhe pastaj bënte lidhjen ky. Jo. Unë nuk e shoh absolute këtë gjë, varet nga personi. Për shembull, sipas studimeve dinte që vajzat shqiptare shpenzonin më shumë. Harxhon shumë kështu, po ka dhe preshti nga rast. Po pra. Ka dhe femra që se mbajnë veten. Nuk e di, është një temë që po ta marrësh ka shumë nën tema tjera. Avokat, kam investiguar unë. Ha. Po si më? Ja ta dëgjoj avokatin që ka investiguar. Si avokat. Çova se më interesonte shumë kjo. Lutem. Edhe nuk kisha pse zgjatesh ajo. Jo kostumi, jo te, te makina. Edhe pyetën mbi 20. Pyetën mbi 20 vajza që ishën pashme. I thanë, po të kesh 50, po të kesh 50.000 dolarë dhe të ketë një veturë luksoze, 50.000 dolarë e blejtha. Ata që i pyetën më thanë që asë nuk e përfillin fare atë rimorsin, këtë rinjën të mendojshin. Vazhduan këta. Po të kesh 60 vetëm rogën, po të kesh 60 në fritej në kursim. Maj makinën, thosh. Edhe ta jepnin edhe sepse i dinin ato që markat që përqenjë këto. Po. Unë si di për shumë, pa ta i dinin se dolin për pyetje. Qartë, e këshim bërë qartë pyetësore. 90% të tyre nuk pranonin të mbanin në kursimin në funksion të makinës. Edhe këtu përqindja, këtu ku jemi ne, 90% do tjetë. Këtu brënda? Po, 100%. E në vëllim pjesë e partë të trotuarit, në këtë statistisht këtësore të bërë nga avokati personalisht. Vjen, nuk janë, për shiko, një sondaj general, po? Vjen dhe bëjt e barabart edhe me një sondaj partikular. Shqo që? Duke unisë nga kjo premisë që është teorike, edhe këtu në atë 90 që jemi. Manush, po s'ka nevojë të pyesim. Po ta mam atë të avokat, po duhet të them këtë. Kush familje shqiptare, nuk po them as gocë as shumë, nuk do një makinë luksoze ta ketë në shtëpi. Ja, duke po. Kush nuk e do, nëse do jetë mundësia, them kush nuk do të dëgjoj një makinë luksoze. Ai avokati e kishte gjetiu studimin, do të thënë që shpenzojnë në mënyrë eksesive për një gjë luksi dhe nuk e qin dorë me luksin. Kur të ham darkë, po, do ta shpjegoj unë se do ma pranojnë këto. Se çdo darkë pranohet në emision? Po, më nuk thuat. Gjera si u gjendë sot me dark, apo s'kemi dark sonde? Kemi çdo gjë avokat, është për ato po na presin. Atëre, atje do bindesh për dark gjë? Atje do bindesh për këtë që thash. Që ka një specifik veçantë që e kanë vetëm vajzat, sidomos vajzat e gratë. Sidomos vajzat. Atëre Belinda pse ishe qet në gjithë këtë temë? Të pash kështu si të mendushme. Unë jam shumë në formë nga ana shëndetësore sot, por nuk ka lidhje me temën. Për sa i përket temës, pastaj, bën që po flasim për investim, po vërejmë që po flitet vetëm tek pamja, tek investimi, tek bukuria dhe këtë çdo gjë. Nëse do investojmë ke femrat e bukura dhe nëse femrat e bukura do investojnë ke vetja tyre, duhet të
të investojmë pak edhe tek pjesa e tyre intelektuale dhe e shkollimit, e zhvillimit vetes në shumë aspekte të tjera. Të hynë në punë sepse unë bëre një fenomen. Jo, jo, unë bëre një fenomen. Femrat e bukura që fillojnë të marrin benefitet e qenit e bukur, që në moshë të vogël, fillojnë të ti pëlqejnë këto benefite dhe nuk investojnë aq shumë sa një vajzë që nuk e ka këtë aset. Dhe po pse të investoj me Belinda kur ajo mbaron 5 fakultete shiko, dhe ikën lan. Një femër që është në fakultet atje merr 250 mijë lekë dhe i kalon ajo ignorancia të para me 100 mijë euro makinë. Unë po them, ai e bukur, a ke investuar ke bukuria jote, a e investon ke estetika jote, atë investon dhe pak e trurin se nuk të shkon dëm. Mbaron 5 fakultete dhe s'ka lekë dhe pudër të lyhet. Po çfarë po thotë ato Belinda? Femra që janë estetikisht të kuruara dhe që konsiderohen të bukura, kanë ti parë që ka falur sotit. Janë edhe të zgjuara. Është jo të gjitha janë. Jo të gjitha janë. Se investoni pak edhe tek intelekti juaj nuk ju bën keq. Dhe këtu do doja ta mbështesja Belinde në një gjë. Që të gjithë gocat që na rrethojnë janë realisht të bukura, po janë edhe të zgjuara, pjesën e dytë trotuar. Për ta ndjekë dhe thelluar këtë. Trotuar, pjesa e dytë, avokat. Sa përfunduat pjesa e parë ishte duke thënë diçka ndërkohë që Belinda po bënte logjikën e saj. Pavarësisht bukurisë, investoni thot edhe tek dia, intelekti, tek dia, tek pak a shumë kjo. Nuk ke nevojë të thuash në qytetrim te intelekti do të shkosh të marrësh një profesion me arsim plar. Ky është investimi në intelekt. Është arsimi i lartë. Profesion në arsim plar. Dhe unë i kam vënë re ato që janë të bukura në profesionin tim. Janë apo si janë juriste, janë apo si janë juriste në atë koncept atje, kanë... Qa ke vënë re ke profesionin jotë, qa ke vënë re ke bashkëpunëtorët? Ja, pa do të keni parasysh një gjë, po do më mërziten, se jurisprudenca është profesion maskil. Për që ndodhë? Vjene bukur e atje, kalon 4 vjetë, merë formë maskile. Sa është e provuar nga genetika, ma. Unë e di, nuk e di ande, e di dhe e ka. Në dikon profesioni. Profesioni maskil i kryon maskilitet edhe në sjellin, jo në sjellin, se ta është e kulturuar. Ja, nuk është shimja, po unë e konstatova, e konstatova, një avokate sa gjyqin, e shef me gjakete, shef... Në basi e studiova, e konstatova këtë dhe pastaj njëra prej tyre, më bërë që ditë madhe, që ishte nga ato dhe me intelekt lartë dhe me bukuri, u vesh maskile. U vesh me kostum dhe me kravat. Femërore, të kuptohemi. Dhe ditë të ngjyqë. Interesante që e ka. Dhe dilë të ngjysh, habito që në dhe me gjyqtarë me gjithë. Po edhe ashtu është një formë me bukur e femrës. Dale një minut lutem. E ka, atere kjo, nuk e ka arsyetuar këshu, tani mund të arsyetoj ashtu, ajo ka thënë ky, e ka, si që kanë kapur këto, ky është një fenomen, më fani është një profesion maskil, edhe e dha vetës një karakter maskil. Nuk i ke parë që kanë kostume, po këto fotografet, mos shkojnë dhe këto e qikë drejtë saj, gocat fotografe ka që është profesion qunash? Ja. Nuk e di për fotografin, nuk kam me eksperiencë. Deshe ta nga të svojë. Fotografia së shpak profesionet si pas gjinis. Ja, ja, mirë, mirë. Fal? Fotografia nuk është profesion më shumë për quna, është dhe për goca. Sigurian më shumë, sigurian më shumë quna, po thema, pa, me gjithë respektin. Në pamit parë, profesionet janë njësoj për gjithë, po avokati thot për ambientin, pra, në atë fushë ai përmendi ka më shumë ka ajo që profesionet që kërkojnë autoritet e vëmë pa njëri ndryshon mbas ambientin ku ka autoriteti është zonë ndryshon mbas ambientit ku është nëse marrin për shkakun një djalë që është parukier nëse do ta shohësh me kalimin e kohës dhe ai do bëhet do stilohet pak më ndryshe flokët do i bëj pak më ndryshe dhe normalisht sepse çdo njeri përshtatet me ambientin ku është do të qeshi çik pak më ndryshe po edhe buzëqeshet edhe të folur ndaj ket pak më delikate sepse Po. Jap një këshill se ne harrojmë gjën më të rëndësishme në jetë, që është sigurimi i shëndetit. Pse harrojmë në gjërat? Ku duhet ta bëjmë saktë? Neve e kemi shprehi pa na ardhur aty në momenti i fundit, nuk harrojmë të kujdesemi për veten, por e rëndësishme është që mos ta lëmë deri në pikën e fundit. Veçanërisht kur bëhet fjalë për shëndetin tuaj ose të familjes tuaj. Pikërisht në momentet kur jeta juaj bëhet lëmsh, aty për ju është Eurosik
dhe insig për t'ua bërë çdo gjë më të lehtë. Me sigurimin e shëndetit ju jeni të mbrojtur ndaj kostove të larta mjekësore. Ju mund të kryeni kontrolle të rregullta dhe të kuroheni në të gjitha spitalet dhe klinikat e vendit. Mos prisni derisa të jetë vonë, ju a thash edhe në fillim, merrni sigurimin e shëndetit për një të ardhme të sigurt. Ju dhe familja juaj jeni prioriteti ynë. Eurosig dhe insig janë mbrojtja më e mirë. Oh, okay, gjë. Ronaldo, ma mblini qik temën ma vërë në 7 dhe ku dollim neve këtë pjesa që peti që mduke dollim në dy raste? Përfundimi, Manush, është... Cili është përfundimi? Ose do shkojmë pas parimeve morale më të rëndësishme, ose do i kushtojmë zero rëndësi këtyre dhe do themi që jeta është kaq e shkurtër për t'ju rikthyer pak edhe. Si kombinojnë të dyja, se dhe parimet morale është shumë bukur aty. Tashi të dyja është e mesme art, thot Sokrati, po e mesme art tash hajde ta gjesh, e hajde ta bësh bashkë. Ti mund të jesh një personazh në fakt shumë i formuar nga ana intelektuale, mund të jesh shumë i ose e zgjuar e të tjerë, ama që të ndihmon fakti nëse ti dukesh më mirë, kjo është një gjë që besoj që një të gjithë ne jemi dakord. Nëse unë edhe një vajzë domethënë nëse janë dy vajza ose dy djem, të cilët janë të formuar dhe kanë të njëjtat kualifikime dhe aplikojnë për një punë, ta garantoj që në punë do merret ai i cili është më i paraqitur, sepse të jep një pak më të mirë. Mendoj që e bukura të siguron të futesh brenda, po vazhdimsi nuk ka. Do intelekt, avokat ta siguron avokatin. Ja vjen me një gjykim. Një sekond, lutem fal, avokat, si ishte? Të u them me një gjykim që kjo thuaja vepra më e madhe në konfesion kryetrimit është e Herbert Markuzes, ki duhet ta bësh ti këtu, Erosi dhe kryetrimi. Erosi dhe kryetrimi. Është nga veprat më të mëdha të shekullit që kaloi. Çka kishte Herbert Markuze, ë? Çka ka na thënë një sentencë sot në këtë pjesë dytë? E tregon gjithë evolucionin që kryetrimi ka ecur hap pas hapi me ngritjen e nivelit kryetrit të erotikës. Të dashurisë. Erosi thon dashurisë. Po, imagino, këtu ka qenë të merë, këtë dinë njëni ju Shqiprinë. Unë e kam gjetur me ferëgje, me buluara, me... E, erdi. Erotika e zhvilloj. Kush e zhvilloj? Arti? Ku njëri me artin? Ku me njëri me artin? Ato. Dhe keni parasysh një gjë që... E burgë, erotika zhvilloj Shqiprinë, e burgë. Po, e zhvilloj në kuptimin e qytetrimit, për nuk e thamë ne. Aji nuk e kapi atë... Nuk e kapi gabimat, a i bëri studim, bëhet i në emisionin tënd, Herbert Markuze, Erosi dhe kytetrimi. Dhe bëjmë në janar, javën e parë, Erosi dhe kytetrimi me avokatin këtu, se ky është takimi i parafundit për këtë vit. Do vish dhe avastjet se ke mbretuar, do vish dy javë. E di pse do vi, se kjo jetë është fenomen estetik. Qa të thotë kjo? Po këtu ka bukuri estetike. Ja, ka dhe, dhe gjë këtu, ka dhe darë, se kemi qenë darë. E ranori njërë së sëshimi, as kjo, që kjo jetë është fenomen estetik. Që flisni për të shëmtuar në sfret njeri? E mori arti të shëmtuar, arti modern. Po? E futi të shëmtuar, po? Me nocione tragjike, nuk në gjithi aqë shumë sa e bukur. Dorë të kiti provokatin se i qau të pjesë. Avokat, ja vës jetër prap jemi në një trotuar sot interesant me tema çak çik fare kështu filozofike, por rëndësishme. Çak çik çak. Gjira çak kemi se influencerët veprojnë në social në tyrë dhe në pëlqen. Kan dalur në qytet, unë i kam ndjekur pak edhe me Elio në backstage, kam filluar punët e tyre sociale, si që kemi premtuar edhe javën e kaluar, por gjithmonë në ndim për këtë gjëna vjen edhe Rimet. Ah, super. Rimet është një ndër ato produkte që na ka shoqëruar gjithë influencerin nga puntata e parë deri tek e fundit dhe është futur në treg duke u bërë lider me gjitha produktet që kanë, si duke filluar nga kuzhina dhe ato të mirëqenjes personale. Kështu që influencerat tanë vetë se kanë dalë mbrëm dhe ditët në vazhdim, kështu që ne ndjekim një klip të shkurtër që kemi përgatitur. Mirë se na erdhe. Dhe shohim se çfarë bëjnë. Para se shkojmë te klipi, Dea, të lutem do punosh për temën e javës tjetër me avokatin dhe me Ronaldo Gjot. Absolutisht. Absolutisht. Ku do rrafim? Ke temat e dashurisë prapa po? Unë do të gjop, si na çon ke shpirti javës tjetër? Do ta diskutoj pak me avokatin ku dëshiron të rri më shumë dhe jam e sigurt që do sjellim një gjë shumë të bukur javën tjetër. Atëherë ishte gjithçka për sot, mos u bëni xheloz për veshjen time, ka vetëm një emër, ajo është Toto Brand dhe falenderoj mikun tim që më ka futur në këtë botën e re. Prandaj e bërtë kështu. 5 vjet ju mba këtu, 5 ju mba ke Fationi, më mbani se nuk bëgjë tjetër. Influencer, publicitet, që ndroni me djedhën dhe vazhdoni se surprizat këtu nuk kanë të sosu.
Ju mendua se nuk do të na shihni më pas finalës së influencer? Po gaboni. Ne ju premtuam që nuk do të largohemi, por këtë herë jemi këtu me një qëllim akoma më të mirë. Sot të gjithë do angazhohemi dhe do japim kontributin tonë ndaj atyre që kujdesin që Tirana të jetë një vend sa më i pastër. Këto ditë të ftohta le të japim pak ngrohtësi atyre që kujdesen për ne. Le ta bëjmë punën e sektorit të mirëmbajtjes së Tiranës pak më të lehtë. Ndaj ne kemi vendosur që mendimin e rimet t'i ofrojmë atyre diçka sa do të vogël simbolike në këto ditë të ftohta të Tiranës për të ngrohur shpirtin dhe trupin e tyre. Ndonjëherë edhe gjërat e vogla falin emocion. Të kujdesesh për tjerët e bën botën tonë akoma dhe më të bukur. Shpresoj që të njëjtën gjë të bësh edhe ti nesër. Rimet na ka shoqëruar në vilën e influencer dhe sot është me ne për t'i shpërndar sektorit mirëmbajtjes së qytetit çaj të ngrohtë. Çaj me mali. Si jeni u lodhët, jemi nga emisioni e diell. Dhe këtë muaj kemi vendosur që të ndihmojmë dhe të shërbejmë sado pak personave cilët kujdesen për ne. Kemi zgjedhur sektorin tuaj duke qenë se dim që lodheni shumë, mundoheni. Dhe kemi menduar të sjellim ndonjë gotë çaj të gjithave që të ngroheni sado pak në këtë ditë të ftohta. Edhe faleminderit shumë që kujdeseni për ne. Gëzuar, gjagji, gëzuar. Po, unë të pyes se sa lodhesh ti, për shembull. Po, që ndryshimi ka, për shembull, nga dimri në verë, kur është më e lodhshme për ty? Verë? Është më vapë. Keni ardhur në këtë pasdite dhjetori. Kemi hyrë zyrtarisht në muajin e fundit të vitit, në muajin më të bukur, do thoja unë, më festiv. Pasi edhe kemi hyrë në muajin e shtatë zanis, tash kur ngjiza. Kolege, që ke këtë deklarata? Po, është muaj i bukur, pse jo, festat e vitit të ri me gjëra të reja. Kam ndërmend të bëhesh nën? Jo, kam ndërmend shumë gjëra, por jo të bëhem nën. Gjithsesi, po thoja që mirë se keni ardhur në muajin më të bukur të vitit dhe në hapësirën e mos i bjerë me top në e diell në Top Channel aty ku personazhet e njohur shqiptar nga fusha të ndryshme të artit rrëfen si në asnjë vend tjetër dhe deklaratat janë gjithmonë ekskluzive dhe mbizetërojnë rrjetet sociale direkt sa po ky emision transmetohet. E vërtetë Ronaldo dhe kjo e sotshmja do jetë një gjë e tillë, ekskluziva me një personazh shumë të dashur për ekranin dhe për publikun, por ka pak kohë që nuk ka bërë dalje, le të themi, në shtëpinë tonë. Dhe jo kaq të zhurmshme, sa që ne shpresojmë të jetë kjo sot në mos i bje me top në e diell në Top Channel. Me këtë do i bje me top sot. Zonja dhe zotrinj, Erik Loshi. Erik, mirë se vjen. Erik, përshëndetje. Se i bëre si ta shtu? Jo, së dita vitë këngën e Top Fest. Mirë se vjen program, kënaqësi. Jemi nostalgjik dhe ne duam të të rikujtojmë edhe kohët. Po sepse ti mendon që ne nuk gërmojmë dhe nuk dim, po ti këtu je në vendin ku. Po s'ke gërmosh tu se arkiva, arkiv, kështu që arkiva këtu është e frikshme dhe ne gjejmë shumë gjëra, Erik. Por u kanë gjë të frikshme po më gjet më pse? Ishte mënyrë të thënë mirë se vjen program. Në vite karriere që janë, normalisht ka edhe fillimet e veta, ka edhe mbarimet e veta, unë akoma nuk jam pjesën e mbarimit. Akoma nuk e pjesë e? E mbarimit, pra do qëndroj në industrinë muzikore. Më duket se nuk të pëlqeu kënga që kishim zgjedhur? Jo, kushtet, për dhe se unë kam kënduar, normalisht e pëlqen. Okej. Okay. Mirë, mirë se vjen program. Mirë se u gjetë. Kënaqësim. Dhe për para se të nisë me gjithë qka kemi përgatitur, pyetja e parë që a bëjmë të gjithë të rëftuarve në Mos i Bjerë me Top është çfarë nën kupton për ty emri Mos i Bjerë me Top? Mos i bje me top do të thotë në kuptimin që mos ia fut kot ose mos e tepro. Okej. Okay. Kështu në jetën e përditshme i bje me top. Po të gjithë i bje me top në herë. Okej, okay, Erik. Njerëz të gjallë jemi, kështu që me si e marr këtë periudhë? Si ka qenë kjo fazë e jetës për ty?
Kjo fazë e jetës për mua ka qenë e qetë përgjithsisht. Kam bërë shumë pauzë, do më thënë, në për televizione, kam nxjerr disa materiale të reja. Nuk kam dashur që të ngatrohem shumë me pjesën e jetës natës, kam bërë edhe pak tërheqje dhe vetë vetiu. Tani jemi në projekte si për bashkë, me Edir Begollin dhe shumë kompozitor tjerë për të punuar. Okej, të urojmë suksese. Faleminderit. Erik, më dukesh i mërzitur apo? Jo, nuk jam fare i mërzitur, por si mund të ta rikthemi humorin sot në mos e bëjmë top? Un jam në humor, nuk e sjell jam. Diçka është okay. Ka një posturë serioze. Ju gjithmonë e kam pas. Okej. Kënga që ka ecur shumë në fakt ka disa muaj që është publikuar, flasim pak edhe për muzikën që ti ke sjell, vajzë shqiptare, e cila është komentuar shumë, e cila në fakt ka ngjallur dhe pak debate online, por gjithsesi do flasim për një gjë tjetër. Në një intervistë ti e shprehur që kënga ka kushtuar shumë, ama nuk është se fole për një shifër konkrete. Po flasim për klipin këngës vajzë shqiptare bërë tek piramida me shumë tupana e shumë shka tjetër. Do të thuar sot mos i bëjmë top sa ka kushtuar ai klip për shembull dhe ajo këngë në total? Un kam bërë një tip shakaj, do të thënë që jam këngëtari që kam bletur më shumë tupana se të gjithë, sepse ishte një lloj periudhe që të gjithë. Po, po, u shpreh edhe që kënga ka kushtuar shumë. Në ditë dhe sotme çdo gjë kushton shumë, nuk është vetëm pjesë e këngëve. Por ideja është domethënë që shifrat të shmijë që mos i themi një herë, sepse duket sikur edhe janë më pak se sa ata që mund i bëjnë më shumë ose janë më shumë se sa ata. Po kjo nuk është shifër tangerliku, kjo është shifër e investuar mirë në art. Pse jo ne mos a dim për shkakun sa investon një këngëtar në një projekt të tillë. Po besoj që një këngëtar domethënë që është në rrjetin e live-it dhe në pjesën e live-it, një shifër prej 8000 euro nuk janë pak. 8000 euro. Jo, jo, nuk janë pak. Një shumë e konsiderueshme. Okej, okay, me qënë se thamë që kemi gërmuar pak, kemi parë normalisht dhe shprehje dhe deklaratat ose pak naqësit tua, kur je shprehur për Luizin, Ulilimanin dhe Fifin që të ka lënë në sinë së mësën që ti ju dërgove për të shpërndar këngën. Pse kërë reagim, me ndonë? Shko, unë kisha vedosën për të kishë së frisja më për të gjë. Për ideja është në besoj që kemi të gjithë artistat, jo vetëm unë, për çdo artist ka nevojë për suportin me kolegu vet. Patjetër. Dhe kjo është ajo përkënaqësia që kam. Kaq, asgjë, vetëm thjesht çështje profesionale, jo çështje personale. E ke ndier domethënë në shumë situata, le të themi, këtë mos përfillje të artistëve të tjerë ose egoizëm? Nuk më them mos përfillje, domethënë nëse ato do të konsideroni, dikush do të konsideronte mos përfillje ndaj një kolegut vet, për mua do ishte shumë rënd. Por që besoj që do jetë një harres ose një angazhim më tepër ose një anashkalim nga ana e punëve që ka ose obligimeve familjare që ka. Është zbutur në krahasim me deklaratën e parë dhe deklaratën e sotme. Po jo, po kjo është vërtetë, nuk është zbutur, nuk se kam thënë gjë. Herën e parë kur folën për këto tre emra, dukesh shumë i frustruar, i mërzitur dhe se nuk kishe frikë në thonjza të flisje. Sot duket sigurisht e tërhequr nga kjo, ka ndodhur diçka, keni fol, ke pasur ti komunikim për shkakun me Fifin, Yllin dhe Luizin pas deklaratës që ku diun pse the apo ku ta diun? Jo, nuk kam pasur asnjë lloj komunikimi. Por dhe nuk do doja të kishe asnjë lloj komunikimi sepse thash diçka që është e vërtetë, kupton, nuk është se thash diçka. Bogor. Ç'ishte kjo? I pari ftuar që nuk vërtet, po të lutem largoje para se ta shohun. Ky quhet gjarpri, mos i bjerë me top. Po kur të them që nuk kam frikë, ti si ke frikë gjarprit, edhe gjarprit e vërtet? Po gjithsesi nuk kam frikë asaj gjë. Mos e mbajtë dorat, lutem. Okej. E do ti Eriola në kurrë. Jo, se harroj që është lodër. Të shia pa bot mua, kërkoj në djes. O ndërësirë. O, jo, keni... Jo, stop, Albi, jo, për zotin, jo. Po jo, se si janë shaka, jo, mos... A, drej që punë. Ke nevoj për pak ujë? Jo, se kjo s'den. Po kjo sigurisht që do dali, dashur. Hiqeni pak këtë pjesën edhe vazhdojmë. Mirë, sigla e mos i bërë me top, sa për Eriola të vishë pak takat, marim veten dhe vazhdojmë intervistën. Ore, kush e hodhi? Kush e hodhi për zdyti? A më burë se zbëhet, se për zoti nuk e duroj dot. Po ka hodhi më burë dhe e një. E bismillah, zot. Herë në parë nga sipër. Nga sipër?
Ha, bismillah, ama në Gjulia! Pa zotin! O, Gjulia, bolë tashi! Jo, nuk e du më këtë lojën për zotin, se për ndryshe nuk e bëj dot emisionin. Harroj që është jo dhe jerti për që djerë sa. Edhe një muaj ka ngellë shkërë. Në duket si kur e kam këtu. Në mikrofon, o Erik e kam. E ke fobi? Që si jam bë? Harroj që është lodër, o burri dhe u të vetëm kur e shofë. Okej, okay, tani jemi qetësuar të gjithë, jemi të qetë dhe të lumtur për të vazhduar intervistën dhe për të vazhduar atje ku e lam. Pra të ketë tre emra personazhe, siç është Fifi, Luizi dhe Ylli. Ka pasur një komunikim me këta tre personazhe pasi ti ke bërë deklaratën për herë të parë që ndoshta je shumë i stepur sot? Jo, nuk ka pasur asnjë lloj komunikimi. Nga asnjëri prej tyre? Nga asnjëri prej tyre. Nuk e rastisëm ndonjë event apo ku ta diun që të thon për shkakun që pse e the ti Erik këtë? Nuk mbaj mend se do mund të kemi rastisur, por që ideja është nuk shiko. Në momentin që thuhet diçka ne as nuk kemi vrasë, nuk kemi prej me njëri tjetrin. Ideja është të thjesht diçka që bie anës profesionale. Anës profesionale dhe mbështetje statistike se personale, po kaloj në personale duke. Nuk kaloj personale, absolutisht jo. Personale do të kaloj personale diçka është komplet tjetër gjë. Dakor, un s'po them që perceptoj situata apo ka diun, thjesht është një deklarat, po them personale kur ti thua që ma lansin, pra pati një reagim nga këtë personat? Po mos është ideja se ma lansin. Është ideja të mbështetje artistike që duhet kemi ne për njëri tjetrin, të mbështetje qoftë dhe morale, dhe shoqërore, dhe artistike, sepse nuk është vetëm pjesë pjesë e artit dhe kolegëve që jemi ndërmjet njëri tjetrit. Unë kam dhe miq. Po ti veti suporton artistët në përgjithësi kur të kërkojnë favore të tilla? Jo, nuk s'është puna, sepse nuk është ideja me kërku favore të tilla, se nuk mund të quhen favore. Po favore artistik në një farë mënyrë. Shikon, në momentin që një artist nxjerr një material ose një diçka që është që ka vite ose që vlen, se unë besoj dhe kam bindje në plot që hyn ato artiste që kam dhënë për artin shqiptar dhe jo pak. Për shumë. Patjetër që po. Por nuk besoj që duhet kërkuar një favor për një suport. Suporti është mëse gjëja minimale që normale dhe minimale që mund të bëhet. Dhe të ndrojmë pak atmosferë. Erik, doja të dija pak më shumë do një detaj për jetën tënde personale, për te projekteve, karrierës që ti ke pasur dhe ke. Fjala bie, për shumë ndo një martes, ndo një fëmijë së shpejti. Ndo një martes? Po, po është martuar. Po them kështu të madhe, wow, nga ko që bën... Por e seriozisht e ke di ore. Po. Të madhe thot. Normalisht e kam bëj super dasëm të madhe. Dhe e bësh? E kam bërë. Po pra, e kisha fjalën për fëmijë, pra plane për fëmijë të gjitha me radhë. Plane për fëmijë, të gjithë duam një fëmijë kur arrin një farë moshe, po që çdo gjë e di vetëm Zoti më atë lartë. Shumë afër Tiranës, në një prej perlave të Shqipërisë, Grand Blue Fafa Resort and Spa ndodhet në Durrës, në plazhin e Golemit dhe vetëm 40 minuta larg nga Tirana. Resorti ofron një shumë llojshmëri facilitetesh për të gjithë grup mosha dhe është i hapur për të gjithë vitin. Në brendësi të hotelit do të gjeni dy nga qendrat e spa, më të mëdha në Shqipëri të dedikuar për familjar, me dy pishina të brendshme, hamam dhe sauna, banjo turke, dhom kripe, dush akulli, dy resorte me kuzhinë ndërkombëtare dhe katër bare, mini club për fëmijët Falas, me animator dhe programa gëtues dedikuar për fëmijë, qendër konferencash dhe eventesh të përmasave më të mëdha, me kapacitet deri në 1000 persona. Grand Blue Resort Fafa vazhdon të mbetet destinacioni i preferuar i shumë turistëve nga e gjithë bota. Një nga hotelet më të bukur në gjirin e Durrësit, i cili ka ofruar për herë të parë në Shqipëri shërbimin all inclusive, ku gjithçka është e përfshirë: mëngjes dark, pije alkolike dhe jo alkolike dhe pa limit gjatë gjithë ditës. Pishim, plazh, animacion për të rritur dhe të fëmijë, spa center. Gjatë muajit dhjetor, Grand Blue Fafa Resort ofron për të gjithë pushuesit paketa speciale me 60% ulje, duke filluar nga 37 euro personi, si dhe fëmijët deri në 60 vjeç janë falas pa pagesë. Fafa është njësoj si resortet në Turqi, vetëm se këtu ushqimet janë më të mira se atje. Bregdeti vjen afër jush vetëm në Fafa Resort. Erik, dua të mbetem se e kaluam pak shpejt tek pjesa e partneres tënde. A ka qenë momenti më i lumtur për ty kur ke parë femrën tënde të veshur me të bardha dhe të zhdërzuar ty? Si çdo bashkëshort, domethënë, patjetër që pjesa e momentit
të dansës është pjesa më e bukur, sidomos kur shikon bashkëshortin e vet veshur me barda. Unë ka kënaqësi më të madhe. Unë kam pasur fatin që ta kem surprizë gjithë pjesën e dansës, sepse kam shkuar, kam pasur javë shumë ngarkuar me punat. Atëherë dhe kam shkuar vetëm thjesht dhe kam parë çdo gjë, e kam pasur surprizë të gjithë ftuarit. Kështu që ka qenë dy fish akoma më shumë emocion për mua, se çdo zbukurim që është bërë, çdo gjë që është bërë, e kam parë për herë të parë si gjithë tjerët. Sa gjë e bukur. Shishe. Kam pas fatin që kam pas ndihmën e motrës time, mamës time, nënës time, prindërve të mi, njerëzve të mi të afërm. Se në këto lloj momentesh patjetër që janë njerëzit e afërt që fokusohen në pjesën tënde më të rëndësishme, që është dita kur martohesh. Unë dhe Eriola që kur kam mbaruar Big Brother VIP 2-shi, pyesim çdo të ftuar dhe jemi një lloj kështu agjencie që pyesim personazhet VIP nëse do futen apo jo në Big Brother, nëse e kanë në planet e tyre. Ti të ka ardhur një ftesë, do të ke në plane, do të pëlqen të provoje si eksperiencë? Nuk do të më hoja që s'do më pëlqen të provoje si eksperiencë, por njëkohësisht kam dhe frikë. E ke frikë të provoje si eksperiencë sepse? E kam frikë të provoje si eksperiencë nga vitja ime më shumë. Okej. Okay. E kam, do të po thoshe që e kam me dëshirë për të provoje, por me frikë njëkohësisht, e kam të dyja paralel. Një ftesë akoma s'm ka ardhur. Po dhe që do një ftesë, se letë themi në muzikë nuk do japësh 100% e vetës tënde, edhe mund t'ishte një mënyrë shumë e mirë për të promovuar dhe vete. Në çdo lloj vendi varë që si jep atë 100% e vetës tënde. Ti do jep një 100% tënë? Po, nuk e di, po unë me natyrën që kam besoj që nuk dit gënje. Ke pak rezerva. Nuk, jo, nuk dit gënje dhe jam shumë i drejtë për drejtë, po zakonisht njëzit e drejtë për drejtë nuk janë aq të pëlqyer, mendoj. Ai drejt, drejt. Duhen furt. Shumë mendoj unë. Mendimi im. Kolegja. Ose mbas eksperiencës që kam. Erik, tani është momenti që ti të bësh një nga këto lojra tona, dhe pse u bëm pak si shumë sot. Fjala bie të marrësh një prej tikëve shumë personazhe të njohur miq, Angela Peristeri e të tjerë të tjerë të tjerë. Ti bësh një telefonat me loudspeaker dhe ti thuash që sapo dola nga topi dhe firmosa për në Big Brother. Big Brother, e thua e ti, fillon pas 10 ditësh dhe nuk kam kohë fare, ne nuk e dim kur fillon, po e shullet jetë loja. Dhe të marri bashkëshorten më mirë. Ose bashkëshorten. Seriozisht e keni? Pa jo, këtë e kemi seriozisht, bashkëshorten. Këtë e kemi shumë seriozisht, po leta zgjedhi kë. Okej, okay, ju lutem vetëm me loudspeaker dhe tek mikrofoni nga e djatha jote. Përdo një reagim, kemi okay. Pipin gati. E hap telefonin direkt, shu që është sigur. Erik. Do. Zemër që bënë? I, që bënë të? I, që këtu të topi jam. Unë sa përfirmoz që kontratën për të futu në Big Brother. E këpëtan? Po. Qëmë, si po? Po, nuk qënë të tashi, se jam duke lërë kokën. E di që jemë përgëri, po që mendimi këti? Po, ju, unë pagam të mendimi tim. E kush është mendimi jatë? Më që jo. Po unë e kam firmosur. Po një fik, të të më. Me. Të përshëndesi. Leje në tension dhe pak. Leje në tension dhe pak sa të lej kokën. Unë të kam thënë jo. Ja të ra shumë pa dashi nga u qërendova, kështu që. Mi është një situatë e lezeqë, po gjithësësi nuk i dihet kur çfarë mund të ndodhi deri në derisa të filloj Big Brotheri. Kemi tashmë pyetësor, Erik, që do të pëlqej, që është pyetësor i shpejt, me ndimin e regjisë do të vendosim pak atë sound effectin e timerit, që e kemi përdorur dhe në rastet tjela, dhe janë disa pyetje, le të themi që janë pak fani dhe janë pak argëtuese. Erik, më mirë t'i shkruash një SMS exit që më ka marrë mali, apo të bësh kombinat kino studio në këmbë? Po thëm dytën se nuk kam e se dore syrje për këtë pare. Po sikur. Suflaqen, me apo pa qep? Pa qep. Pa qep. A i vesh dy herë të njëtë të palë qërape? Po. Okej. Okay. 10.000 lekësh në fundit në gjep, do e shpenzoje për? 10.000 lekësh në fundit në gjep, do të shpenzoje për shumë gjera, po që një ndarë syrje që mundem për tiramisu. Për?
tiramisu. Më merr dhe mua kur ta blesh të tiramisu. E kam shumë qejf si. Kur shkon në një market frutash, do zgjidhje për të blerë pishk apo nektarin? Nektarin. Nektarin gjithmonë. Tav me bamje apo tav me oriz dhe mish qingji? Tav me bamje. Gjoja fundit që ke kërkuar në Google është? Gjoja fundit që kam kërkuar në Google është kënga Il Volo, Grande Amore. Po, okay. Herën e fundit që ti shave me shpirt? Para dy ditësh. Dhe tashmë shpresori Eriola Doçit. Kujdes, kjo është më e rrezikshëm. Për gjigju ose zhvishu? Tani, ky pyetësor, ose mund të heqim timerin, ose do përgjigjesh, ose do heqësh një robë, një këpucë nga trupi. Ti s'pas ka asunaza. Ka mikrofon. Okej. Pyetja e parë. Kush është femra më seksi në showbizin shqiptar dhe kosovar? Elvana Gjata. Femra të cilën ke fantazuar seksualisht. Para karriere, publike. Pas karriere, publike. Ose zhvishu. Që është kjo pyetje më? A shpyetje, Erik, pyetje normale. Vazhdojmë me këpucë. Po vazhdojmë me këpucë, që pa punë dhe shumë. Pa mirë, jo le ta thot një emër se gjunafta në të heqë këpucët? Jo, nuk mund të thëmë do një emër, vlasë, sepse... Gruaja të shpia. Jo, nuk është punët e gruaja, pa është ideja të kë... Se s'ke fantazuar asë njëherë. Po e mbulloj dhe këte se qërapet kanë logo. Sa lek ke në konton bankare? Më konton bankare, nuk di kam shumë konton bankare, nuk mund të logaris, po përthëm për një, mund të kënë dikute, një logaris që përthëm dikute 3 mjera. Okej. Sa diplomat? Në mëngjes apo në dark? Kush? Qëfar të duhesh? Dhe në mëngjes dhe në dark. Okej, kjo ishte pyetësori im. Ish kurdër për shikletë që mund të veshës të akomodohet. Mendoja më kishë. Erik, për te të gjithave, si do jetë mbyllur fund viti për ty, pra kjo muaj që është goxhaj angazhuar për artistët, me koncerte, ftesa, dasma pse jo, apo ku ta dim ne, por si dhe qofte... Dasma nuk e ka shumë sezonin, Dani, po që... Ka njërë, se martohen edhe për fund vit, por gjithësësi... Ose projekti jo të i radhas muzikor, do t'jetë solo, do t'jetë bashkëpunim? Do këti bashkëpunim me këmtarë në minjore Randa Libovën. O, super. Do këtë edhe, normalisht do vinë ka pjesë e shkurtit, nuk dhe jetë ani. Do kemi një kolash së shpeti që do të nëzjerë me muzikën e Berijut. Do kemi këngë solo që është i balatë shumë e bukur. Do këti bashkëpunim që nuk mund të azbuloj të shqipon me të alishtë. Që është shumë i fort. Super projekti dhe është me të për me Libohovën, një super emër, një super artiste shqiptare, që pa tjetër disponon, më bizdoron shumë vlera në artë shqiptare. Mirë, unë për vete e shijova shumë, uroj ta ke shijuar edhe ti, uroj ta ke shijuar dhe kolege ime me gjitha dhe gjarë për... Po, ti ndërhy pak, se tani shqyqyr që qeshëm pak dhe doja të jepja disa sugjerime nga Dental Med Austria që ndodhet në zemër të Tiranës dhe sjell shërbimet e dentistrisë moderne tek ju, si vendosja implanteve dentare, kurorave, fasetat e Max me materialin dhe shërbimin më të mirë që ekziston. Sot për sot në Tiranë mund ta them pa frikë sepse dhe unë buzqesh me Dental Med Austria. Jo vetëm unë, për shumë personazhe të njohur e kanë zgjedhur Dental Med Austria dhe i kanë besuar buzqeshjen, siç e shikoni dhe në LED wall, e gjeni në Instagram Dental Med Austria, buzqeshni dhe ju me ne. Ne u kënaqëm shumë edhe jemi shumë të lumtur që Erik Lloshi shkeli sot në studion e Mos i Bjerë me Top, si që ka dhëruar pa fundësi shite gjithë të vite. Faleminderit që ishëm e ne dhe suksese dhe festat sa më të bukura. Shumë faleminderit. E djelë vazhdon, patron, vje pak shu gjyrash me super rubrikat që pasojnë, që ju mos e largoni nga ekrani Top Channel. Vazhdoni të qëndroni me E djelë. Hymë në galeritë e vjetorit, dashur miq, ja ku jemi me një mik, me një koleg, me një personazh të dashur për ne, po dhe për ju. Milaim Zeka në galeri. Faleminderit shumë për ftesën. Milaim, kjo është një galeri brenda shtëpisë, por ndonjëherë afrimiteti na bën ne që gjëra që dim për njëri tjetrin duket sikur i dinë edhe të tjerët. Po jo, në galeri ka gjëra që ne mundajmë sot Milaimin që për publikun janë të reja, pavarësisht që... Me të thonë drejten, kështu me qeni sincert, ideja paka shumë kër kemi bon biset bashkë edhe me ty edhe
e autorin me Glentin edhe Glenn me shumë Albani. Kolegë në Top Channel me cilët njëm një kohë shumë gjatë, ja kam parashtru një pytje testuse. Cilën? Kam thonë, ore, i keni po pamjet e Adem Jasharit me vlajnë, me Hamzen, të gjithë thonë po, keni po videoklipet në përkëngë, të gjithë jonë përgjigj po. Po. Po e dini kush është autori këti filmi, të gjithë kanë thonë që nuk e dim. Në fakt, kjo është vërtet. Edhe me qenë se u bon topi tani për mu ka bon veprimin ma njerëzor e ma komtar në të gjitha kohrat që e përzgjodhi këngën për Adem Jasharin, mora fjalë në si këngë e fund vitit, mendova që të banim një bisedë rreth filmit i cili ka një histori të veçantë për cilën do të flasmi. Filmi Adem Jasharit është po aq i rëndësishëm sa dhe kënga, sepse aty shumë nga ne e njohëm figurën e komandantit legjendar dhe autori i filmit është Milejm Zeka. Ne jemi duke parë ndërkohë disa pamje të filmit i keke ekranin përballë, por na tregu pak domethënë si është historiku i këtij filmi dhe ideja si lindi për të bërë një film për Adem Jasharin. Shiko, fillimisht dëshiroj të them që unë dhe familja Jashari e para jemi kusheri, e dyta jemi, ne themi tezak në Kosovë, do me thonë quna të tezës. Nana ime dhe nana Adem Jasharit janë nga i njëti fshat, janë kusherira, do me thonë nga Lausha e Drenicës, dhe kur ndodhi ai heroizmi i Jasharajve që u trëndit e gjithë bota, në atë kohë unë që prej arratisjes time nga ish Jugoslavia, isha në kontakt me vlajnë e Adem Jasharit edhe të Hamz Jasharit me bacin Rifat Jashari, na i burri me mustaqe që ju e kini pa në gjdo manifestim. Personazh i madh është ai. Është gjigant dhe realisht është motori krejt kësaj familje, sepse bacin Rifat i ka furnizu me armë, me lek, me gjitha, ka qenë kujdestari gjithë kësaj vepre kaq të madhe heroike. Atëherë unë shkova në München të Gjermanisë për ngushëllime dhe duke bisedu me bacin Rifat dhe me djalin e Adem Jasharit, me Lulin, me Bekimin, djalin e Hamz Jasharit, vllajt Adem Jasharit, edhe me Muratin, me djalin e bacit Rifat, vendosëm që të merrsha arkivën personale të familjes, këto video incizime të cilat i kishin dërguar në Gjermani për t'i rujt, edhe ju thash që duhet patjetër të bëjmë një film, i cili do jetë film kushtrimtar për gjithë ata të cilat do të kthehen në luftë, sepse filmi është bën në 1998, domethënë. Edhe e bëra filmin në televizionin e Suedis me ndihmën e një kroati, kameraman, regjisor i quajtur Nikola Majstrovic, i vetmi njeri që më ka ndihmu, dhe filmin e pata titulluar I Vdekuri i Gjallë. Në fundin e filmit, krejt në fundin e filmit, pata thënë që këta djem dhe këto vajzat e ushtris qlirimtare të Kosovës do të narishfaqen në gjdo vend dhe në gjdo ko, ashtu sikur se do të jetoj për jetë e motë, I Vdekur i Gjallë, në mesin e ne gjallëve të vdekur, Adem Jashari. Shumë e bukur. Pra, ky është me të vërtetë një dokument historik, sepse sot sa më shumë kalon koha, aq më shumë ne evokojmë veprën dhe çkalë bën këta për historinë e vendit tyre dhe për Shqipërinë e përgjithësi. Po, çka ka të veçantë kjo familje Jashari? Do të thënë, çka ka pas kjo familje gjatë viteve edhe të represionit vitit 81, të sërbëve ndaj shqiptarëve, ka qenë gjithmonë në linjë të parë në shiko dhe familja si familja në tërësi, do të thonë kanë qenë të rreshtuar historikisht, kanë qenë nacionalist, kanë qenë kundër Serbisë, kundër Jugosllavisë dhe kanë bën pjesë në grupin atyre shqiptarëve që ëndra e tyre ka qenë ëndra bashkimit me Shqipërinë. Në base ke dëgjuar edhe Timo Flokon duke e treguat historinë dhe unë e kam thënë disa herë që Adem Jashari e ka pas idhull Qerqiz Topullin.
ma dje duke mendu që Qërqizdopulli ishte fotografia e vërtet, e kam bajt fotografin e Timo Flokos në filmin e Qërqizit edhe të Bajotopullit. Dhe është interesant, Manush, se si përseriten heroizmat e shqiptarve, dy djem, dy heroj nga jugu i Shqipëris, do më thonë Bajo dhe Qërqizdopulli, i shohim në vitin 1998, tek figura e Adem Jashorit dhe Hamz Jashorit. Kur historia e kërkoni, nxjerr Shqipëria bitë sa. Kështu që kjo është. Sa minuta xhirime kishin përgjithësi dhe për këtë film dokumentar, film historik. Shiko, në total janë mbi 30 orë xhirime, por unë opinion, do më thonë, filmi është dikun 45 minuta, akoma nuk e kam shfaq originalin e filmit asnjëherë, dhe në opinion i kam dhënë vetëm dikun 14-15 minuta. Kur e ke si ide për ta shpaqur këtë që të bësh një promovim të? Po e shof një diçka që sa ma shumë po kalojnë vitet, tek fëmit ton, tek brezi ynë, figura e Adem Jashorit e Hamzës dhe kjo histori po bëhet më interesante. Kështu që të shtohet përgjithësia. Duke ardhur në Tiranë, vajza ime që janë 7 vjeç, më ka mahnitur për historinë e Skënderbeut edhe të Adem Jashorit. Tha, babi, a di çfarë kanë të përbashkët Skënderbeu dhe Adem Jashori? Thash, ha, Skënderbeu, tha, ka luftuar për Shqipëri dhe për Kosovë, dhe Adem Jashori, tha, ka luftuar edhe për Kosovë dhe për Shqipëri. Shumë bukur që këtë. Thonë, ashtë... Ka pami që janë interesante edhe për ne që si ke përdorë, që si kemi parë akoma, ka gjërat të... Ma interesant jam duket, Manush, të afërsia këtyre njerëzë me gratë dhe me fëmijët e tyre. Kanë qenë aq të njerëzishëm, kanë qenë aq të lidhur, aq të dashur për fëmijët e tyre dhe gjithmonë e tham në mohabete private. Njeriu që nuk e don familjen, njeriu që nuk ka dashuri mbi natyrore për fëmijët e vet, nuk e don asat dheun. Një galeri me Milaim Zekën, dashur miq, autori i filmit për Adem Jasharin, aq i rëndësishëm në këtë moment dhe në këto ngjarje të rëndësishme që po kalojmë. Para se disim galerinë, ju dimi shumë mirë, Lazro Eshi nga partnerët e Së Diellës që ne e përshëndesim dhe tek personi në fjalë shihni rezultatin, kështu që kush e ka bërë në mendje mund të kontaktoj me Lazro Eshin për t'i dhënë zgjidhje njëherë e mirë halli të rënies së flokëve, vetëm Lazro Eshi t'i jep zgjidhjen e durr. Kthehemi në galeri me mikun ton Milaim Zekën, kolegun, dhe ne në galeri Milaim bëjmë edhe një rrugtim nëpërmjet fotografive, gjëra që mendojmë thash që i dim shumë gjëra për ty, po mund të ketë një gjë interesante që ne dhe dëgjuesit sot e dëgjojmë për herë të parë. Dhe kemi një fotografi të gjyshit tënd, sepse e kuptum që nëna është me origjinë nga Drenica. Po. Kjo fotografi, kjo është gjyshi nga babai, mendoj. Kjo është gjyshi nga babai, ka qenë njëri nga teologët. Si quhet? Matnjor Molla Arif Sherifi, Zeka. Ka qenë teolog, ka qenë ligjerus në medreset në Gjakoves dhe njëri i cili deri në vdekje edhe duke qenë hoxh e kam bajt qeleshën e bardhë mbi kokë dhe më ka fol shumë mu dhe motrave të mia për tolerancën fetare dhe në ka tërguar gjithmonë se ishim tre vlezër që këshin zbritur nga Nokshiqi afër plave Gusis të malit zi, tre vlezër që këshin zbritur në rafshin e Dugagjinit, Luta që kështë ndalu në fshatin Lutoglav të Pejes, e Abria, fshati im, e ke dhe drejtorin e përgjithshëm të burgjeve të Shqipëris, që e ka këtë mbiemër dhe e ka rujt me fanatizem gjithmonë këtë admir Abria, dhe Preka, Prekazi. Do më thonë, prej Prekës është kriju Prekazit. Ne kemi qenë tre vlezër katolik, që pastaj kemi kaluar në fenë muslimane, por që gjithmonë i kemi festuar krishtlindjet në familjen tonë, duke falëndëru gjyshit tim. Për këtë gjithë përshirë dhe për të tolerancë që transmetonte tek jo. Gjithmonë, dhe ky më thoshte që i vetëmi me kati njeriu tasht në qoftë se ti e hidhëron zemrën e një njeriu të mirë. Kemi një tjetër fotografi me gjyshen, Milaimi i vogël me gjyshen. Gjyshja... Që do thot gjyshja për ty? Gjyshja për mu ka qenë... I vogël, i ri, Milaimi i adoleshent pak. Këtu jam 16 vjeç. Gjyshja ka qenë për mu edhe nanë, edhe babë, edhe gjithçka.
ka qenë njëri i cili po të takohej me të madhen Astrid Lindgren, që ka shkru Pipin Qërap Gjata, të cilin kam pos fatin ta intervistoj në Suedi, edhe i kam thënë Astrid Lindgren, më vjen keq që nuk je takuar me gjyshen time, sepse gjyshja ime ka ditë mbi 100 pralla, ka qenë një gjeni, do thotë që dinte pralla dhe më ka tregu dhe artin e të folurit. Vërtet. E kam dhurat nga gjyshja ime. Wow. Artin e komunikimit, do me thonë... Si që e gjyshja? Gjyshja e kemi thonë Nanaid. Nanaid. Vahide, dhe i kam vu gocës të vogël emrin, middle name, Amelia Ida Zeka. Wow. Kështu që Amelia në të rasoj gjyshe. Ku jeni këtu, në që vëndi është kjo foto? Këtu jemi në fshatin tim të lindjes në Abri. Po ti ke jetuar deri në adoleshencë në fshat, apo ishe transferuar ti me... Deri në klasën e 8 filore, do me thonë 13-14 vjeç. Ke qenë në fshat? Në fshat. Dhe aty në Abri, do thotë, edhe në kohën e kure e mori Titoja pushtetin, ka ndodhë masakrat mëdhaja, edhe në luftën e fundit, kam pa në media kove të fundit, për shembull është folë shumë për masakren e Abris në fshatin tim, ku forcat serbe i kanë masakru bashkë fshatartë, bashkë familjartë e mi, i kanë prej grafë mi pleq me atë kosën e duhanit, ma dje kanë marrë ke në YouTube, ke në internet që Madeleine Albright është fut në Kongresin Amerikan me fotografit e masakrës në fshatin tim, e morrin manush i prej në gjokë si nanës dhe jam bushin biberonin me gjak dhe alon të goja bebes 6 javshe, e cila ka shpetu e gjallë nën trupin e nanës dë vetë dhe për fatë të keqë mbas 3 muive ka vdek edhe ajo. Po këso masakrë është, do më thonë, ka ndodhë në Kosovë, që opinioni për fatë keqë shumë pak din. Merë. Pastaj ti transferohesh me familjen në? Pastaj, une familja ime do thotë, une transferohem në Skënderaj, ku mbaroj vitin e parë dhe dytë gjimnaz, vitin e tretë... Skënderaj është afër kujt, afër... Skënderaj është, do më thonë, afër prekazit në via erore 2 kilometra. Është qytet? Qytez. Qytez. Qytez, po, qytez. Pastaj arrestohem vitin 81, në vitin e 4 gjimnazit. Në 81-in ti ke qenë në? Në vitin e 4 gjimnazit, isha maturant, akoma pa i mbush 18 vjeç. Ndërkohë jetoje në Skënderaj? Po, në Drenicë. Në Drenicë? Po, po. Flasim çik për prindrit? Po. Babajin dhe nënën? Tani, kur kemi folë bashkë, që ta bëjmë pak relax, mos të bëjmë vetëm dhimbje, të kam të regu që nana ime, po ta shikosh këtu, kjo fotografia është në vitin 1955. Pa? Do më thonë, nana ime ka qenë nga nuset më të bukura të Drenicës. Ka qenë gru super e bukur, dhe i thosha babajt tim, aman, kur ke hy dhondër, natën e parë, kur je taku me nanën, si ke reagu? Edhe babajt i vinte pak i nati, e nana më thoshte deri mi ka zbërthy ato kamësat e këmishës, tha i ratë fikt, dhe thot. Ndërso babaj ka qenë njerin nga intelektualt më të mëdhaj në Kosovë, studenti i pari pas luftës në Drenicë, në grupin e studentëve të parë të pas luftës, dhe ka pas dikun 60 kërcime nga avioni, ka qenë parashutist. A, ka qenë ushtarak? Ushtarak, do më thonë, shërbimi ushtarak në atë kohë ka qenë ofër 3 vite, po? Dhe ka qenë parashutist, në sektorin e parashutistëve... Ke ushtria Jugoslave i bje? Ushtria Jugoslave. Kuj ka bërë, që vëndi ka bërë ushtrinë? E ka bërë në Beograd, edhe ka punu pastaj duke qenë i persekutuar, i përndjekur, babaj gjatë gjithë jetën e ti ka punu... I persekutuar, i përndjekur për arsye si ishte shqiptar? Për arsye politike, nga që gjyshem i takon të një organizate që quaj NDSH, Organizata Nacionaliste Demokratike Shqiptarve. Ti të të fuste në deri ke parashutisë, mendoj që është një pjesë elitare ushtrisë, pavarësisht prej ardhjes shqiptare? Shiko, duhet
dalojmë etapat. Lulëzimi i jetës shqiptarëve të Kosovës fillon vitin 70 e këtej, deri në vitin 81 me vdekjen e Titos. Por në vitet 50-ta pas lirimit, deri në atë kohë, Serbia e ka shtyp Kosovën. E kuptoj. Do me thonë, vitin 74, Titoja u dha shumë të drejta shqiptarëve të Kosovës. Po tek në 74-ën, e kuptoj. Deri në vitin 60, deri në vitin 68, ne nuk kishim të drejtë përdorimit flamurit kombëtar kuqeze. Nuk kemi pasur universitet. Erdhi autonomia me Titon, dhe deri në 81-shin që pastaj u premë fikve filluan luftrat e mëdha. Dhe kthehemi tani direkt te 81-shi ku ti student i vitit në vit fund të maturantë. 84 eksakt. Arrestohesh. Po. Për çfarë arsye? Për arsye se isha njëri prej organizatorëve dhe udhëhecësve të demonstratave në Drenicë, zbashku me Bacin Jakub, Jakub Krasniqin, që tani ndodhet në Hagë, edhe shumë miq të tjerë, dhe na arrestuan pastaj. Sa ndonjë në burg? Kam dejt 2 muaj, edhe pas lirimit nga burgu. Po kushtë në burg, në Prishtinë ishen? Në Prishtinë, po. Po ata hetusit ishin jugoslavë sërb? Ishin të gjithë 90% shqiptarë. Shqiptarë? Shqiptarë, po. Si ka mundësi shqiptari arson shqiptari? Të gjithë ata të cilët na torturonin, na rafnin, ishin shqiptar, ishin pak turq, terbesh, po mu nuk më ka torturu asë një serb, të gjithë kanë qenë shqiptar. I këta ku më mbra pa këta torturusit e tu? Janë, po, ta shqinë bo shumë patriot, por kanë qenë ashtu, dhe më thonë, në shonin Shqiprin, së ne u burgosëm faktikisht. Ideja jonë ishte... O ishin të ndërgjeshëm në të që bënin, apo e bënin pse ja kërkote situata? Sepse rasti juaj ka qenë çik unikal, se edhe në Shqipëri pati persekucione, po këtu në emër të agitacione e propagandë, kurse ati ishin në emër të komsis, të nacionalizmi dhe tuftës për vëndin. Ishte, Manush, ishte krijuni gjenerat e këtyre e një shtreset shqiptarëve të Kosovës në atë kohë, që e konsideronin vetën Jugoslav, po? Dhe Titoja krijoi një kombësi të re Jugoslav. Po. Dhe këta shkrueshin si Jugoslav, dhe neve na torturonin në emrin e Jugoslavis, dhe thoshin që ju po doni me shkatru shtetin, e kjo ishte, dhe më thonë, ideologjia. Dhe më dhe ishin të shplarë dhe nga truri, ishin të bindur në jugoslavizmin në tyre? Absolut, po. Edhe këto, interesante kjo. Deri në vitin 90, 90 pastaj... Kush jemi ispikaturi nga këta? Ka qenë një që vjen nga Drenica me emrin Lutfi Ajazi. Gjallësht? Po, që ishte i të mërshëm, mu për informacionin tatë me kanë torturu edhe me cigare, të ndezur të drita e syrit, edhe po të ma shikosh këtu një shenjë, për shembul, këtu... E kam në tehun e tavullines, që një mjek suedez më ka thonë Kafka njeriu dhe e qenit, janë dy Kafkat më të forta. Do më në kanë torturu në mënyrën ma barbare, deri tek momenti kër e kanë sjellë babajnë tim, unë e kam qenë i lidhur në karrike, si fëmi, do më në fëmi kam qenë. Po të ishin arestime për t'ju trëmbur më shumë, për që ju mbajtën pako, nuk është, pastaj të lëruan me idenë që... Pa, si lu mirë, si me thënë. Jo, në lirun, deri sa u zbulu pastaj organizata, dhe kur u zbulu organizata, gjithë shokët e mi janë të denum nga 15 vite e burgë. Po, po une, si quaj organizata juaj? Po, ne ishim një organizat që quaj organizata marxiste-leniniste. Jore. Po, në cilën bante pjesë, do me thonë, Jakub Krasniqi, Azem Sylla, plot tjerë, dhe i vetë me unë që arrita të arratisëm. Kjo është levizja e intelektualve kosovarë të vitit 1981, për të cilën fliste Enver Hoxha në Tiranë. Dhe thoshte kujdes se vlezrit e motrat tanë Kosovë po syrgjynosen, po arrestohen, po i ullet digniteti. Qa do të thoshte ky mesaj nga Shqipëria për ju? Tani, ashtaj fjalimi i famshëm thot në qoftë se Jugoslavet do jam synë Shqipëris. A i paka shumë ajo për po, zjarë do të ndizët thot gjithë Gostivari, Tetova, Shkupi, Ohri, gjithë Kosova, Plave, Gusia do të ngritën këmbë dhe faktikisht për ne ka qenë frymëzim dhe Shqipëria ka qenë gjithmonë e vetmja dritare e oksigjenit. Dhe duke qenë kështu i frymëzuar, i kam sjellën Enver Hoxhës pastaj
83-ën 75 kranë fila që ja dorëzon Besim Zekthi. Ku janë lulet? Ja shohim çik. Te shohim çik lulet që i ka sjell. Ke një fotografi që ke ardhur ke Enver Hoxha? Mbase regjia e gjen. E kam një fotografi. Nëse gjetëm dot atë, po ti e se ban ke arkiviot. Po si të qof, në 83 shi kemi një fotografi tonë në plazh në Shqipëri, por në Golem. Ta shohim çik atë fotografinë dhe të na tregoj. Ja, këtu është. Po ta shikosh, këtu janë këta Shefqet Kryziu. Po. Ashtë ky dhe fare në skajnë tjetër, ky me mustaqe janë Shefqet Kryziu, po. Historian, ka jetu në Elbasan, shumë figure njërë, Halil Gashi, në skajt, tash jeton, ka qenë luftarë edhe ky, ate për fat të keqë nuk e njërë tjetërën, po këtu jemi në Golem. Ani ti, në vitin 1983, vjen në Golem, vjen nga? Në Tiran, nga Parisi. Jetoja në Paris. Ti do më thënë në 81-in ulërove nga Burgu, 82-in ike pastaj në emigracion? 82-in jetova në Vjen, po? U arratisa për mes Italis në Kamb, po? Në Austri jetova në Vjen, prej Vjen e shkova në Paris. Edhe pastaj në Suedi jeta jote që dihet pastaj pak a shumë. Po në 1983-in, në qa kushtesh vjen ti në Tiran? Pra, erdhe si grupi Kosovarve... Mbasi, jo, mbasi që ansambli këngëve dhe valëve, po? Erdi në një turne në për Gjermani, po? Unë isha zbashku me njerës të ansamblit. Aha, dhe i shoqëroj i për këtë? I kam shoqëru një mujë dit, po? Dhe flia zbashku me i Lirin, i Lir Kernin, po? Që është në Kroaci, po? Po e kam, do me thonë, moti nuk e kam pa, të gjithë këta, dhe... Pastaj i dorëzova ansamblit lulet dhe këta ja dorëzun e Enver Hoxhës në tribun, që ashtë edhe Donika Gërvala në tribun, në tribun tani ministre e punëve të jashtë me të Kosovës. Tani, më trego pak si erdhe në Shqipëri, ku kërkove vizis, se ti qa pasaporte kisha? Në kisha franceze, në Shqipëri, po. Në Shqipëri erdha... Shkove ke ambasadë e në Paris? Po, e kisha Skender Dushin, me origin nga Kosova, që ishte sekretari pare ambasadës, dhe Angel Kolionecin, i kisha si prindrit e mi. Angel Kolioneci ka krushqi me Enver Hoxhën. Qa e ka Klem Kolionecin? Gjallë Dvlajt. Dhe ishte ambasadë në Paris? Në Vjen. Në Vjen, apo? Ishte diplomati me besimin matë malë të Enver Hoxha. Dhe atje shkove ti dhe i the duhet vinë në Shqipëri. Po, dhe në bazë të batësit Angel, erdha në Shqipëri. Të dha një vizë për të në Shqipëri si turist, si që vinë atë ka. Erdha në fakt edhe me idenë që të studioja mjekësi dhe të rria në Shqipëri. Po pastaj... Në këto ko, kanë ardhur shumë student nga Kosova. Po, po. Unë kam pas një mikun tim që studion të histori këtu nga Kosova, e kam pas shumë në këtë periodë. Ti ke qenë... Për histori kam studion. Po më ka full edhe Raif Gashi. Shoku im nga Kosova që ka nga studiuar. Kosova, po, nga ky grup ka qenë. Po, edhe Shefqeti ka studiu histori. Se s'do një këtu ti pastaj? Sepse une u trondita edhe une qudisë se si nuk umë burgosën. Këtu? Këtu. Qatë bëri për shtypje në Shqipërinë e 83-shit? Shiko, po të vijan nga Drenica direkt në Shqipërinë, në base do më duke Shqipëria interesant. Po nga Vjena? Po të vijan nga Parisin, nga Vjena, në një vend, ku s'kishte asgjë, në një vend ku... Liritë të drejtat e njëriut asë mos folë pastaj? Pra, jo vetëm ajo, po që ishte një varfri ekstreme, shkova në Shijak, shkova në Qerret, vizitova familjarët e mi, Zekajt e Qerretit, Bulajt, në Bërdynajt, Dervishaqen, në Rozhbull. Pra, më themi që ti i ke zbuluar i pari Qerretin që sot kanë shtëpia kosovarët atje. Po, dhe duke i po shkrimtar, duke po, do më thonë, në qëfar mjerimi jetonin aktor të mdhaj, si Roza Nagnosti, Ndrek Luca, Sander Prosi, gjithë këta, nga Tirana e deri në Vjenë kam shku duke qajtë. Nga mërzia, nga tyria. Sa ndë një në Tirana atë kohë, sa ndë një në Shqipritin atë periud? 56 ditë. 56 ditë, i ke dhe numruar ditët. Po. Pastaj nuk më lejun që të vija deri natën kur iki Ismail Kadareja. Unë bajtë konferenca balkanike. Se së lejun t'i gje të vije më? Sepse u shpalla armik, pastaj, regjimet. Sepse kritikova jashtë regjimin, thasha t'i ishte ferë. Qik të drejt ka regjimi, se të presim këtu dhe t'i na ikën e nashanati. Shumë drejt, jo pak, po shumë. Edhe pastaj u takë... Do ndalemi, do këthejmi një sekund, ke këthimi jytë në Shqipëri pastaj, që ti ke këthyrë në 90-et nga të parët, që ke takuar këtu Ramiz Alin, ke takuar Kadaren, por im pak e kjo periuda se, Milejm, kjo është një intervjist
personale është e rëndësishme, po ti ke pasur një kontribut shumë të rëndësishëm edhe ke lufta e Kosovës. 88-90 që vjen në Shqipëri, po edhe pastaj 98-a që lidhet me filmin e Ademi Esharit, ke qenë aktiv shumë në Kosovë dhe ti je nga ata shqiptar që e ke ndjer luftën se ti ke humbur dhe nënën tënde nga lufta në Kosovë. Na tregu pak më shumë për këtë historinë e nënës tënde, të humbur gjatë luftës. Shiko, kjo fotografia këtu e kam me ushtar, do thot në Koshare, jeta ime nuk kishte kuptim në studiot edhe në zyrat e radio televizionit të Suedis. Ku i tjetoje në atë kohë dhe punoje? Po, kështu që une vendosa të kthehem dhe kam lujt rolin e gazetarit me kamera, me gjitha. Po, në ndërko, prindrit e mi ishin rëmbyer nga forcat serbe në Prishtinë, në lagje të Prishtinës, në Sofali, me datën 28 mars ishte zbraz krejt Prishtina dhe lagja, të gjithë kishin ikur edhe motra edhe dhandri me fmi, ndërsa nëna dhe babaj kishin ngelur me një pyll. Mm. Dhe nga data 28 mars deri me datën 8 prill, jo në ushqy vete me ujë në shiu të Zotit, pa buk. Edhe e kanë kullu në të shamin që nëna i lidhë të flok, e babaj të regonte që në avin të era e balt, brenda. Dhe duke pas frikë se do vdis një nurije, jo në këthy në shtepi me datën 8 prill. Me datën 12 prill, forcat serbe e kanë kalë gjithë lagjën, i kanë bu zjarën flakën, dhe prindrit e mi kanë qenë duke shiku televizor, kanë hynë pastaj forcat serbe, kanë marrë nënën, e kanë futë në banjo, i kanë vu flakën edhe babajnë, e kanë nëzirë ashtu zbathur në borë për ta kallë edhe ate. Babaj ka shpëtu pastaj gjysmë gjallë, edhe babaj ka vdekë në vitin 2003 në Suedi, nga traumat, nga lëndimet, nga gjitha ato gjera, por kjo është vetëm një histori. Po nëna humbi jetën në këtë incident. Nëna, po dhe figuron akoma e zhdukur, akoma nuk e kemi gjetur kufomen e saj. Kështu që sa janë të zhdukurit e luftës se më ma përmendë, sa janë pak a shumë se është tani, diskutuar. Tani për momentin që po flasmi, i kemi edhe 1700 të zhdukur, që akoma nuk i kemi gjetur eshtrat e tyre. Në total jemi, dhe më thonë, 1700 familje që i kërkojmë të dashurit tonë. Këllë ishëm interesante. Po, në që se regjia mund me nëzirë fotografinë e nanës, në duke të kanë dikun një portret, është, ja, kjo këtu. Sa e bukur është këtë, sa e bukur, fisnike. Do thotë, po ta mërsh me men moshën që kishte, këtu e kemi takimin për herë të parë mbas 8 viteve, se nuk i lejun prindrit e mi që të vinin dhe të më takonin jashtë. Dhe kur jemi taku mbas 8 viteve, këtu e kam fotografu momenti kur ka vrapu drejt meje, me u përqafu. Nuk e ka ditë që e kisha ndërmend me shkrep, do thot fotografin, po e ka parandije se kur përfundoj konferenca e Parisit, atje unë e mora në telefon edhe i thash që të përgatiteshin sepse Amerika do të bombardoj Serbin. Dhe këte historia kam të regu Faruza Kalabës, një pilot e shqiptare që ka bombardu Miloševićin. E lindur në Amerikë, po babajnë nga Gjilani. Dhe ma ka bon pytjen, i thash unë si ndihesh e ti, kur bombardoj armikun e babaj tëndë. Tha unë të tregoj si ndihesh, apo nuk e di ju në tokë se si ndiheshit. Thash nana ime, ta e përgjigjen, thash që më ka thonë, dhashtë zote, e ljusë zotin, që bomba e parë me ra mbi krevatin tim. Vetëm ta shot duke u djegë flak Beogradi. Për atë që i kështë bërë shqiptarë. Dhe me thonë, nga gjitha të vujtje që kanë vujtë shqiptarë të Kosovës. Histori moderne, nuk është histori e para shumë viteve. Exact. Dhe nuk duhet jemi... Kanë vujtë më në shqiptarë të nishë Jugoslavi, pavarësisht se në Shqipëri... Në fazat e poka ndryshme, po, e kanë djerë represionin sërbë. Po, neve
neve në përmjet rëfimve si këto, mila im, e përjetojmë më mirë edhe se në përmjet librave. Po, po realisht në Shqipëri, edhe për meritën Verogjës, nuk e kemi ndjerë represionin dhe këtë etje dhe dëshirë për flamur si që keni ju. Na, po tani bashkimi festave në bënë që po, timi më të unifikuar dhe të shiojmë njësoj gjithka. Ndihemi bajagit vramë në shpirt, kur njerës në Shqipëri në thonë neve, po ju keni pos makina, po ju keni pos këte, kanë të drejt, por në anën tjetër, Shqiptarët në Maqedoni nuk kanë pas drejt të pagëzojnë fëmijët me emrat shqip. Mos ka fillu epoka e shqiptarëve ndoshta, mos është periudha jonë tani qytetit. Kur më mirë s'kemi qenë. Kemi disa foto, Milaim, se jemi në fund të kësaj interesi, shumë e bukur interesi, po disa foto me personazhe, për shembull kemi një menaxhim i pagarushën, që është një gjë e madhe, e një zë i madh i Kosovës që burremi të gjithë shqiptarët. Tani ne gja ka qenë nana ime, ma ka zavendësuar nanën. Edhe nuk është sekret me të regu se e din miqt që deri në vdekje jëmë kujdes për te, kam që barna, i kam bo masaj, ja kam kru shpinën, është nga njerës të matë mirë që kam posë fatin jetën time me i taku. Një me Kadaren? Ismail Kadaren për herë të pare kam bërë në Suedi, në intervjis, dikun vitin 93-94, këtu jemi në Paris, pas përfundimit konferences të Parisit, dhe Kadareja... Ti takove Kadarejn me ata delegacionë o QK-s? Unë i kam organizu takimin Kadarejs me delegacionin, i ka prit në shtepi, dhe njeriu që ka luajt rol shumë vendimtar në qëndrimet e delegacionit Kosovës, është gjeniu i letrave Shqipe Ismail Kadareja. Bëri një letër të hapur në mbështetje delegacionit, i bëri një letër Jacques Chiracut, presidentit Francës në atë kohë, në mbështetje të Kosovës, dhe po ta shikosh këtu jemi në fest. Pasi që unë nënshkru, dhe me thonë, marveshja, është për mu njeri që ndonjëherë Kosova ja ka shpërblu se Kosova e dojnë shumë. Edhe ai, domethënë është i yni të gjithë bashkë. Ai në fakt në një farë mënyrë mund të jetë ai që na unifikon në të gjithë aspektet se kë ai konvergojmë të gjithë. Një foto që është interesante se ti ke takuar Dera Mizalin. Po, kjo është e shef 1991. Po ti ishe akoma çik gjysi për ndjekur, pa po, domethënë gjysë kishte një lloj difidence nga regjimi ndaj teje në atë kohë, se ne ishit gjithë skeduar, ne dinim kush je ti. Shiko, Shaban Sinani edhe Bashkim Hoxha, kolegu ynë, janë njerëz të meritorë që e organizun intervistën e parë që Ramiz Alia e dha për Radio Televizionin Suedis duke qenë postin e presidentit. Që tha Ramiz Alia? E kuptoj Ramiz Alia që ishë ndryshu historie Shqipërisë që do vinte? Ka qenë intervistë shumë e ashpër, a ke në YouTube. Bam. Jo, çfarë thënë ai gjë jashtë intervistës, intervistën po, ja, e kam parë. Te do me dal, te jashtë intervista, pse keni vranë njerëz, pse keni pushkatu njerëz, pse keni internu, bam. Edhe në fund e nxorri ekipën jashtë, hajde do pim një kafe. Pash zot e tham, tregon ç'a mendon për mua, u kupton? Ha. I thash unë mendoj që ti je nga ata njerëz që kanë të shkuara në bark, edhe mendojnë atë vrapojnë WC, atë mos vrapojnë. Tash rëzoj o burë komunizmin se i ka vdek nana. Pastaj, kure ka morë dosje në sigurimit shtetit, pa? Ishte morë drejt për drejt e kuran i saj me dosjen time. Thot, kushan kuj që mendur që kërkon që ne të rëzojmë komunizmin. Për mu ka qenë komunisti maj menqo Ramiz Alia. Ramiz Alia. Që ti bim trup. Se sërke dur të e kuran i saj, se e meritoj një drullë këtu. Kuj kam bjetu gjitha atyre intrigave. Tani doli s'dia lexove, doli që kjo e ka ditë edhe vrasjen e Mehmet Shehu që e bëri Kadri Azbive të gjitha. Këto janë histori që i takojnë ndoshta rreth 8 katror, aty ku kemi shokun tonë Albatros dhe Fred Sako dhe Belindën për të analizuar më shumë gjëra si këto. Ti je një baba shëmbullor dhe këtë e them me plot kuptimin e fjalës, marrëdhënia si e ka Milejmi me zonjën, me keshën tonetën, dhe me vajzat e ti, është për të admiruar nga gjithë dhe këtë e them 100% si që po e them sot, dhe për këtë je pak edhe maestro për ne duham që t'jemi si ty në këtë gjë. Qa është familje për Milejmin, dhe si ke mërëndet ka që ekselende me vajzat, edhe me zonjë. Unë që në vitin
që në vitin 90, kërë më ka linë Dafina, goca e madhe, në martesën e parë, që në atë kuj kam dru pelenat. Edhe unë i kam rritë ato dhe shumë jo marrë, edhe me vajzat e para, edhe me këto. Nuk di, e vetë mja gjantë që mja gjithë shka kuptim jetës time, dashurisë. Unë i marrë shpesher ka marrë këtu e ke po në studio. Janë ju e bote. I marrë në darë ka me ambasador të huj, me delegacione, kur nuk më pengojnë. Asë njerë, gruja më pengon, nga njerë, po jo vajzat. Galeri me Vila i Zegën, po kjo dojet gru e fundit, apo kujdjet? Nuk i dihet, shpresoj që jo. Shpresoj që jo. Që jo, që nuk dojet e fundit? Që sa është e fundit. Po nga la të edhe, po është tjeshe binur që a i vetëm ty të kanë zemër. Si jam unë si të ne jemi në një galeri speciale me mikun tonë, me që është muaj festave, një tjetër partner në bashkan gjitet. Mjeli, Ola është numër një. Do jo vetëm për byrek në përdisnje, por edhe për baklavan speciale të fund vitit. Kështu që Milaim, se juve atje në Kosovë bëni byrek që t'jash zakonshëm. Unë sa ikin Prizren byrek, unë që bëjnë atje. Kur mora vesh që ishte me Mjeli Ola, mu bo zemra mal. Kështu që për baklava dhe çdo gjë tjetër, mos ju ndani, Mjeli Ola gjeni në gjithë supermarketet e Shqipërisë. Të falenderoj Milaim Zeka. Jemi në një ditë sot. Edhe urime festat. Dhe jemi dhe në rreth 4 orë pas pak. Çfarë do të flasim sot në rreth 4 orë? Ke parasysh? Po. Mbaret prej Fred Sakos. 97-a e keni në rreth 4 orë sot, nuk kam më surprizë se jemi kohë festash, ti themi të gjitha me të ndeshme dhe surprizat. Qëndroni me të djedhën pas pak publicitet, kështu që ne ju presim prap sot këtu me rubrikat tona. Zonja zotri, takojmi në rrethin 4 orë, rubrikën me cilën ne mbyllim të djedhën dhe për sot. Sot jemi në versionin Bar dhe Zi me Milaim Zekën, Albatros Rexhaj, Belinda Dragoti, faleminderit. Dhe Fred Sako. Ti je blu sot. Vetëm ti je blu. Po. Ti je nuhatë që ne ishim gjithë me zeza dhe do të ishte ndryshe si gjithmonë apo? Po. E zeza është e bukur në masoneri, është një nga ngjyrat baze, zeza dhe bardha, errësira dhe drita. Nga kombinimi të cilave vijnë të gjitha ngjyrat e tjera. Kurse bojqelli është simboli lirisë, është deti dhe qelli. Zogjë gjithmonë janë të lirë që rinë në qell. Sa i masë më kujtojnë, në këtë më kujtojnë errësirën, po ky është errësira që duke drita, do të ky është tani? Shiko, unë thash, mania është errësira, ky është errësira, thella është gjysmë errësira. Ai është New York ose gatron New York Times, ai nuk është sjellë. Po, manush pa simbolizu ky diçka të Sali Berishës, sa është e pamundur, është xhaketën me vetëm tregu doktorë. Vetëm kjo ska lidhje, ska lidhje fare. Pse? Aktualitet, Mister Dashuria, që si mësuar dashojmë Albatros Rexhaj, na vjen sot me kollare. Dhe gati na shqetëson. Unë zdoj e heqë kolarën, sëpse mendoj që emisioni më serios në gjithë historinë e televizionit është rreth 4 orë. Kjo është vërtet. Dhe unë dua që me kolarën time ta dëshmoj këtë. Pas taj kofa e papëve Belinda, si zakonisht, po. Se, indikohet nga vishë e ima. Pa afërsoj, duhet lja për shtypje, pa. Ne jem dhe këshillat e vitaminave se shumë mendit. Po pra si lja për këshillat e vitaminave, duhet jep një këshill tjetër. Në këtë javë, në kontaktet që kam pasur me njerëzit që shkruajnë, që shprehin mendim, është një gjë që kam identifikuar manush si shumë të rëndësishme, është fakti që njerëzit vuajnë shumë nga pasojat e asaj kur i hap zemrën dikujt tjetër dhe i tregon sekretet e tua. Hmm. Ne këtë bëjmë duke menduar që do e te kalojmë situatën më lehtë, pastaj 3 fish, 4 fish lëndohemi nga situata, nga reagimet, nga tradhtia, nga të gjithë. Ne mund të marrim vitamina, sikur që ka marrë unë për të rritë imunitetin, për të rritë vëmendjen, për të shtuar kujtesën, për gjërat e bukura në jetë, ato duhet t'i marrim për vete, dhe këto nuk duhet t'i ndajmë me askë. Gjërat e shpirtit ruaj me xhelozi, sepse kështu e ruan lumturinë. E te vitaminat, unë prapo e them se te Vitabiotics unë i marr ka 10 vite dhe do vazhdoj të i marr, është për të vërtetë jashtëzakonshme, jo vetëm që është e prodhuar në Britani, jo vetëm që ka cilësinë e garantuar britanik, po unë e kam provuar në trupin tim dhe këto në menimin tim nuk ka nevojë për reklamë, unë s'bëj reklamë, unë e them të vërtetën. Ti thot vërtetën dhe ajo mjafton. Aktualiteti na vjen nga milenialet, siç është përfaqësuesja e tyre këtu, Belinda Dragoti. Se ku pash që ishit milenial, që ishit. Në fakt brezi im quhet Gen Z, sepse unë jam pas 2000-shit.
Është, domethënë edhe më edhe më keq. Milenialet janë përpara 2000. Çka kemi aktualitet sipas Evelinda nga ty të paktën? Po, që na bëri përshtypje ishte ai takimi i Ramës me Kurtit, shumë friendly na u duk pas gjithë atyre dinamikave të mëparshme. Po. O, na ngritë topin, dhe kjo është shumë e bukur. Diçka që ka drejt Belinda në radhë gjithë në sy kjo, i ka rënë prezantrisë shumë miqësor ata. Po, pas pica këtë radhë. Zakonisht në përfesta duhet të jesh miqësor edhe pse vazhdojnë ti ken ato. Unë mendoj që të nëndheshmet, ato konfliktet e brendshme janë... Po për që janë ato konflikte midis tyre, mendon Milej? Sepse në koncept edhe në vizion. Albin Kurti nuk ka as koncept, as vizion për të ardhmen e Kosovës, e për fatin e keq që Edi Rama... I ka të dyja. I ka të dyja për fatin e keq të Albinit. Jo tonin, por Edi Rama shumë vizionar për Kosovën, se sa Albin Kurti që a kryminist. Ama asë njëri se kuptuat Belindën që a tha Belinda. Për brezin e Belindës është të habishme, se si dy njerës fuqishme në pozit, duhet kënë këso probleme që jala dorën, si jala dorën, i qeshi, si qeshi. Dhe që ta bëjë përshtypje për me. Da, më thonë, është pak një loj absurdi i lojt veta e punë. Aktualiteti, si pas cakot, që ka qënë kjo javë, Alfred? Po, në lidhje me këtë që thanë, për takimin e këtyre dhe për analizën që bën për Kurtin dhe për Ramën, unë mendoj që të dy janë dy aktorë rajonal të Begjel që plotësojnë në këtë puzzle-in rajonal. Kurti i është dhënë detyra të luajë rolin e të fortit, e agresivit, ndaj, domethënë, respekt të ligjit me serbët të cilët kanë te kaluar vijat e kuqe të ligjit në ato protestat e majt, në atë sulmin që me armë që bën mbi policinë e Kosovës në shtator. Dhe nga ana tjetër do ketë një përgjigje po agresive, si që kam thënë, nga ana e Serbisë, për të shkaktuar atë konfliktin, kurse Rama rinë në pozicionin e ndërkombëtarve si në rolin arbitrit të asnjansit që nuk e mbështet Albinin për të dhënë kurajo forcave nacionaliste serbe që ato të idhen në ekspansion. Ju kam thënë që akmarja e perëndimit ndaj Rusisë për pushtimin e Ukrainës do të jetë pushtimi dhe çmontimi i Serbisë dhe kjo shumë shpejt do të ndodhë. Jemi në Rrethikatror, sot fakt vim nga një galeri shumë emocionuese me Milejimin Fred, nga ka treguar gjëra shumë bukre në galeri, është një galeri që ishte shumë emocionuese për ngjarjet dhe aktualitetin sërb. Nuk jemi duke folë për një periudhë kritikisam për para, po... Ti e di që çudia me madhe do ishte që unë të vinja të dëgjonja Milejimin, kupton? Kjo do ishte çudia me madhe. Jo, ti se të gjove, po... Kundështarin dhe demontusin të tim... Se ti vjen me vones, po këtë galeri do të shikosh nesër në YouTube dhe do të pëlqej shumë. Nisim pa unë burko, temën e parë për sot. Ka lidhje me një aktualitet shqiptar të rëndësishëm, viti 1997 dhe trazirat që mbarti ky vit. Hapja e depove, pirat piramidale, rrëmujet në Shqipëri, rënja në një farë mënyre e shtetit, dhe si u sot politika shqiptare në këtë rast, kush janë përgjesit real të ngjarjeve të 97-s, e gjitha e parë, nga këndvështrimi i rrethit katror. Fred Sako. Shiko, Milaj, vitin 97 nuk ishte, Manush, nuk ishte... Ishte apogjeu i të gjitha ngjarjeve që ndodhin nga viti 91 kur u ndryshua sistemi deri në vitin 97. Pati një ndërhyrje të Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe të Bankës Botërore për ristrukturimin e ekonomisë dhe të financave shqiptare për një agendë strukturore të institucioneve shqiptare. Pati ndëryrje në sektor të ndryshëm jetik që kishin bajtur ekonominë e vendit gjallë deri në atë kohë, si në industri, në bujqësi, duke quar në një rënje reale të ardhurave. Në fakt, prodhimi kombëtar i vendit kishë filluar që në vitin 89, deri në vitin 91-92, në krahasim me vitin 1988 të binte rreth 64%, outputi kombëtar. Dhe bujqësia, për shembull, nga rreth 650.000 tonë dritë që prodhonte në vit, u katandis
në 270.000 tonë dritë në vitin 96-97. Sigurisht që ngjarjet e vitit 97 ishin të projektuara nga ndërkombëtarët dhe ata ishin faktori kyç. Maja ose pika e isë që vendosi shkatërimin e sistemit politik ishte sistemi financiar i cili ishte në kolaps që në vitin 92 kur erdi Partia Demokratike në pushtet, ishte ndërtuar një ligj për bankat, sepse financat janë njëra anë e aktivitetit ekonomik, kurse anë tjetër janë ekonomia reale, ku bëjnë pjesë mallrat dhe shërbimet, parat janë gjaku i ekonomisë, ju kam thënë gjithmonë, dhe ekzistenca e tyre në masën e caktuar dhe lëvizja e këti gjaku në shpejtësinë e caktuar, mban ekonominë në një gjendje normale. Dhe bankat këto, Banka Botërore dhe FMN-ja blokuan sistemin financiar shqiptar, që ishte shtetëror, dhe lejuan me ligjin e bankave të vitit 92 krijimin e një grupi sistemi ndërbankar të cilat do të vepronin për të mbajtur gjallë ekonominë. Dhe në këtë sistem të pasigurtë, CIA dhe ndërkombëtarët krijuan ato që quhen firmat piramidale. Firmat e para piramidale. CIA është që fshihet pas tyre. Populli është krijimi i parë i firmave piramidale. VEFA, e cila ka qenë një kompani e mbështetur nga PD-ja dhe sidomos nga klanet GEG të në Shqipëri, funksiononte mbi bazën e logjikës financiare, duke privatizuar ekonominë e vjetër me privilegje të ndryshme, duke i bler me çmime të ulta, por pasi hyri populli në skem, sepse VEFA kishte marrë shumë para me kredi, pasi hyri populli i cili filloi të ngrinte ato përqindjet e normave të interesit, të gjithë kërkonin të rishnin parat nga VEFA dhe t'i fusnin, dhe kështu filloi gara dhe filluan të gjithë pasaj aktorët e brendshëm të ngrinin firmat e tyre piramidale, si që ishte Sudja, si që ishte Gjallica, si që ishin edhe kompanit tjera. Ishte i telekomanduar kjo? Populli dhe Gjaferi që apën të parat, që ishin dy bajanaka ku netër qarë ishin ata, populli shapur i pari nga CIA. Dhe shapur pikërisht për të shkatruar sistemin e brisht financiar në Shqipëri dhe për të shkatruar trazira politike dhe përmbysjen e rendit politik dhe pastaj... Po me qa misioni, qa synimi të shikta? Synimi ishte blerja i gjithë ekonomisë shqiptare në basë kësaj krize të madhe nga partia që do vinte. Dëmimi madh nuk u bë nga PD-ja, dëmimi madh u bë nga PS-ja, sidomos në basë asaj që quhet marveshja e Romës e 31 korikut të vitit 97, një muaj në basë zgjedhjeve të vitit 97. Dua të theksoj dhe një fakt që në konkurencën midis Amerikanëve dhe Gjermanëve për të influencuar mbi tregun politik dhe ekonomik në Shqipëri, Partia Demokratike dhe Sali Berisha në drejtim të sigurisë mbështetëshe kryesisht ke Shtetet e Bashkuara, ndërsa në drejtimin ekonomik privilegjonte kryesisht Evropianët, po sidomos Gjermanët. Kjo u vërejt në blerjen në vitin 96 të industrisë së kromit nga Gjermanët, ku Amerikanët e Tinto South Africa të Amerikanëve u përjashtuan me ndëryrjen e Safet Xhulalit, i cili mbështeti një kompani gjermane e cila mori gjithë industrinë e kromit në Shqipëri, por dhe industrinë e bakrit kryesisht në zonën e Mirditës. Tani jemi në rrethstatën dhe të bërim marrim një kështu të parë. Albatros, një ndëryrje duhet ta them, unë mendoj se duhet të strukturojmë pak mendimet edhe mos shkojmë t'i vërshojmë shikues me 500 teza për i herë. Cako i shtronë 4-5 teza dhe është pak problem pastaj me i mi diskutu thellë dhe me nëja kemi bërë shikuse. Teza, mu më habit në ca gjona që i thotë Cako, dhe nuk me nëjë që jam i vetmi, edhe në mesin e shikuse ka që e shtronë këtë. Qartë habit, qartë për shumë? Këtu amnistu përgjësia vendore. Nuk mund të amnistohet përgjësia vendore. Dikush e ka qeverisë Shqipërinë
91-97. Po, ka qenë kohë e PD, Sali Berisha drejton. Edhe përgjithësia vendore nuk mund të amnistohet. Thaf, ndërhyrja FMN-s dhe Bankës Botërore, kjo është pjesa asaj që në botë diskutohet konspiracioni institucioneve Bretton Woods, kështu quhet. Kjo është rendi përëndimor. Në për këtë gjendje kanë kaluar të gjitha shtetet që kanë dalë nga komunizmi. Nëse ke dalë nga komunizmi, o dashur që sistemi ekonomik, i cili ka qenë sistemi ekonomik i dështuar, edhe unë habitëm se si Cako në tekst, dhe bon, ja bën një mbrojtja ati sistemi, e ka qenë një sistemi dështuar. Ja, këtë thotë që ra prodhimi grurit nga 600.000 tonë në 200.000 tonë. Gruri, ajo ka qenë një ekonomi agrare, një ekonomi e planifikuar, dhe tash po kalojmë për ekonomi se planifikuar në ekonomin e lirë, ku qytetari zjedh, a do të prodhoj grur, a do të prodhoj grur. Mos të harrojmë këtë gjë. Ekonomia lirë, unë e zjedhi që ka duhet të prodhoj, nuk ma cakton shteti që ka unë duhet të prodhoj. Dhe kjo ka qenë elementi thelbësor, një po harroni që në 92 shqiptarët e kanë përqafu lirin për të zjedh. Lirin për zgjedh çfarë do me bëm me jetën e vet, çfarë profesioni, çam mjell në tokë vet, harrojmë që shqiptari s'ka pas tokë vet në vitin 91-92, ka qenë tokat e nacionalizuara dhe normal që shteti ka mund të prodhuat 2 milion nëse të kishte pas tokë. Në momentin kur njerëzit kanë kthy tokën e vet, ai vendos çka do me bëm me tokën e vet, është shumë më rëndësi. Pastaj flasim cia jo ande jo këndena. Ta shikojmë një gjë. Në shtëpinë tonë kërkush smunët me bolizhin. Ne, kur na dështojmë në gjënë tonë, thërë, o si kam fajt unë, i ka fajt kojshia, i ka fajt kojshia i komshis, i ka fajt ajt dikush atje, edhe e zhveshim vetën nga përgjithsia jonë. Dokumentet e egzistojnë. Kush organizojnë në theshtatë si pas teje? Unë mendoj që në theshtata është produkt rrëth pari pa afsis tonë për të menagju shtetin, vendin, është produkt i prirjes për të centralizu gjdo gjo, është produkt i prirës që ka egzistu në atë kohë dhe që egziston edhe sot dëshirës që mu pasunu me gjdo kusht dhe gjithë pasunomi, gjithë bëjmë lek, gjithë bëjmë kështu, edhe në këtë situatu kriju një loj absurdi që armiqët e Shqipërisë e kanë shfrytzu. Në këtë rast armiqët nuk kanë faj. Faj është i shqiptarve, sepse nuk e kanë menagju si duhet shpineve. Pra s'ka asë cia, asë shërbine sërbe, asë greke, si pas teje brënda kyre. Në kriimin e absurdit shqiptarë s'ka dorë asë kushtjetër përveç shqiptarve vetë. Edhe njerëzit që e kanë qeverisë atë ko Shqipërinë. Është një gjithë tjetër që duhet themi. Kluta. Në atë ko ka pas dhe këstojnë dokumentet të këshilave të vazhdushme, që diçka nuk po shkon me sistemin financiar shqiptarë, që këtu ka i problem, që këj problem duhet adresu. Edhe tashun duhet të bëjnë ndërlidhje manosh ma aktualitetin sot. Sot Shqipëria ka i problem serios me kursin e valutës. Që dhe thot kjo? Shqipëria është i vetëmi vend që devalvon eurën dhe dolarin. Ky nuk ka një shpjegim racional ekonomik për këtë gjë. Del banka Shqipërisë sot kështu, thot ashtu, por nëse ullësh me njerëzit dhe flet ashtu, tamam si duhet, pa pranin e kamerave, gjërë, njerëzit ta pranojnë që këtu i gjë ka. Qa ka? Edhe, ka i gjë, sepse dikush dëshiron që te pricën e legve që ka, valutave, ta fut në qërë në treg. Pa. Edhe, ka këshila që kjo gjë duhet marë sërëzisht. Edhe ato këshila nuk po dëgjohën edhe kësaj herë. Edhe kjo është një problem. Dhe më dhënë, kjo veti e njerë dhe që ne mendojmë që mund të amajmë situatën në kontrol. Normal, tash është rëthonat janë tjera. Sot kemi një rëthon një shtetë shumë ma serios. Ne që kemi rogën me lekë shqiptarë në Leverdishtë. E, dhe më dhënë, po, por e vret prodhimin vendor. Dhe një vendi kër ja vret prodhimin vendor, kër ja vret eksportet, do të kuja vret eksportit, ai vend do e ketë problem, do ne do ta kuptojmë një gjë. Ne folim për kapitalizmin, ne donim atë të parën me Fred Sakon. Ti na thua kapitalizmin, kështu që këtë janë kapitalizmi është realiteti i cili ne kemi zgjedhur. Por prapo kthehemi në atë gjë. Sigur në vitet 90-ta, që askush s'ka mundur ta amnistoj përgjithsinë që njerëzit kanë pasur për atë ngjarje, edhe nëse nesër do ketë një krizë tjetër në këtë vend. Vlen lidhja. Atëherë 97-ta për Albatrosin është, domethënë, më shumë ti faj i atyre që drejtonin dhe është shqiptare, pastaj u shfrytëzuan atë. Është faj i komplet klasës politike shqiptare, i një klasë politike që ka udhëheq dhe klasës tjetër politike që ka qenë opozitë dhe ka kalkuluar mbi gabimet asaj që ka udhëheq. Edhe është kush më e keqja në këtë vend, fatkeqësisht. Dhe kur thamë këtë vendë, nuk menoj vetëm Republikën e Shqipërisë, mendoj kudo që jetojnë shqiptarët, është problem të gjejmë elita politike që realisht e duan vendin, cilët nuk e ka synim veç me marrë për shtetin. Utopira, jo, jo, nuk është utopike. Po ku ka sikur, ku ka sikur, dëgjoj, ta kemi dëgjoj. Çdo elitë politike i shërben tuaj ato çako. Jo, dëgjoj.
duhet ketë, këtu bëhet diferenca, Manush. Në 96, 95, kur e po që sistemi po shkon poshtë, kur i kanë po njerëzit që Shqipëria do bina atë Gradsk, dele shko, askush dele dhe me thonë, o njerëz të janë probleme, kure kanë parë, FMN-a dhe në vitin 96, në fund vitit, o, s'ka faj FMN-a, është rruga kapitaliste me sukseshme, erdi kryetari i bankës evropiane, nuk është ashtu, Fredo, për zhvillim dhe rindërtim, dhe deklaroj këta, dhe në vitin 96, në fund vitit 96, bajemi një sekund, shiko, shiko, vetëm një gjatë, nuk është ashtu, mjekësia që u dha Shqipëris për zhvillimin ekonomik, nga vitin 91-92, sidomos mbas ardhjes së PD-s në pushtet, ka qenë mjekësia që i zhden standart rreth 100 vendeve të botës së tretë. Para viteve 90 në Afrikë. Se s'dodhen marë piramidat romani, se s'dodhen piramidat bulgari, Fredo, se s'dodhen piramidat sërbi, se s'dodhen piramidat në Çeki, Slovaki, se s'dodhen Poloni, dhe ato komunizm kanë qenë. Mund të flasësh 2 orë. Po jo, pa flasim, ti japim përgjigje shikuesve. Romania ka dalë një diktaturë të njëjtë ashpër si Shqipëria. Se s'dodhen piramidat romani. Shikoj një minutë. Pra prandaj themi, ka diçka të ndeshme ti nuk e shef. Jo, është shojë se mosoj ndatyrë të ndeshme. Unë të dëgjova me ndërmend. Ato janë për njerëz që kanë pretenduar që të urrejnë në Venezuelë, në Venezuelë për shkak të këtyre receptave u vran bimi veta nga protestat. Në të gjitha vendet e Afrikës, Nigeri dhe vendet tjera të botës së tretë ku janë dhënë këto receta të uljes e pagave, të zhvlerësimit të valutës, si rrugë zhvillimit të privatizimit të industrive të mos lejimit të ndëryrjes së shtetit për të imputuar kapital financiar për të mbajtur investimet e vjetra shtetërore, janë dhenë në shumë shtete. Ju e mbani mend, edhe në Rusi, në vitin 93, në vitin 93 protestuesit hynë me top në parlament. Mos dalim nga tema. Jo, po dalim nga tema, janë ngjarje të ngjashme, më kupton. Atëri se receta ka shkaktuar kudo probleme. Okej. Atëre, me që jemi në 97, ka shumë kuriozitet të dëgjoj nga Belinda, ti s'ke qenë në atë kohë, po si ju vin imazhet e 97-s, juve brezituaj dhe rinista për gjithë sot. Për faktin që unë nuk isha lindur, normalisht ne nuk e kemi përjetuar dhe na duket shumë e largët si gjë, pavarësisht se ka qenë vetëm 3 vite para se unë të lindja, por e shohim si diçka, si histori, na duket shumë e largët nga realiteti jon, fakti që bëheshin masakra çdo ditë, çdo gjë me orar, vetëm vrasje, një turbullim total i Shqipërisë. Por më tepër se sa të flas për rendin kronologjik dhe pjesën historike, do doja të flisja për pasojat që ka sot, dhe që ne mund të ndjejmë akoma. Është diçka që ka shumë pikë pyetje, ka dosja nuk hapet më dhe në momentin që hapet nga politikanët hapet vetëm për të akuzuar palën kundërshtare, asnjëherë për të mbajtur përgjegjësi, sepse siç kanë patur ndikim edhe të huajt, mendoj që dhe pjesa e shqiptarëve dhe njerëzit që ishin përfshirë kanë patur normalisht gisht. Përgjegjësi e tyre vërtet. Duhet të shohim dhe këtë pjesën, por tek pasojat që kemi sot do përmendja e para kjo ndarja jug-veri që u filloi të vendosej atyre dhe vazhdoi dhe më vonë. Besoj që është ajo fillimi 97-a. Ka qenë atyre, ka që këtu ka ke shumë të drejtë kjo. Kjo ndarja e jugut dhe veriut dhe përplasja me njëri tjetrin që sot normalisht nuk është më e theksuar, por kur shohim tendencat të kësaj, unë besoj që është gjurmë e 97-s. Ka një gjë shumë interesante. Tjetra është edhe performanca dhe impakti që ka Shqipëria në arenën ndërkombëtare. Domethënë kjo pjesa që sapo dëgjojnë shqiptarët mendojnë direkt për bandat, mendojnë direkt për mafian, për këto, besoj që 97 ka qenë zana filla që ne na u prish pak. Origjina e kësaj gjë. Mi lejmë zeka, nuk e di 97. Ajo që s'din njerëzit, është që në vitin 1997, NATO-ja, Shtete Bashkuara, ka ngritur një bazë investigimi në Gjadër. Dhe në Gjadër, në prill të vitit 97, ka ardhur shefi i shefit të shtabeve të bashkuara, John Shalikashvili, i cili ka vendosur dronë më të sofistikuar që kishte NATO-ja për të kontrolluar dhe për të monitoruar dhe për të mbajtur në surdin komitetet e shpëtimit New York që mos dilnin nga dhe për të mos lejuar grekët ushtrin greke që të ndërynte. Po temi gjë, kolonelët kolonelët e vitit 67 të cilët ndodheshin në Shtetet e Bashkuara u kthyen dhe i kanë thënë kryeministrit grek në atë kohë të ndërymë për të marrë vorjo e pirin se ka ardhur momenti. Kurse aji që e dinte se kishë njërë 7.000 ushtarë italian dhe grek, të gjoja që ruanin
këtë tregtinë, lëvizjen e lirë të ndërkombëtare që ishin. Po në fakt ajo ishte për të ringritur ushtrinë dhe policinë shqiptare dhe për të filluar për të mbajtur në kontroll pasaj turma. Pra, ti shef, domethënë historia amerikane brenda 97-s fred, domethënë. Po patjetër ne deri tash po tregojmë ngjarjet, çka që si kemi treguar akoma. Kemi kohë. E para me filluar nga fundi, në vitin 1997, ajo që dihet e që është e sakt kërcënimi i drejt për drejt që kryeministri asaj kohe, turke, ja banë Greqisë. Edhe i tregon vinë e kuqe, edhe gjeneralt edhe qeveria turke, grekve... Tansu Çillë. Bravo. Që në rrasë jam syni Shqipërisë, neve na keni në Greqi. Po që ishte ka qiminente kjo historia Greqisë? Absolut po, kërcënim shumë serios, po du të lidhëm njërë telegrafike... Kilota. E para, e shpërberja e gjithë asoj që ishte ndërtu për 50 vite në rrofshin ekonomik në Shqipëri, fillon nga Gramoz Pashko, i cili doli dhe tha që neve na ka premtu dikush atë qekun e bardhë. Ajo historia aty filloi. Dhe e dyta, ndërlidhja Sali Berishës që nuk dëgjon të këshillat as të Aleksandr Meksit, as të guvernatorit Bonkës, as të guvernatorit, as Pjetër Arbnorit, të cilët i thanë që duhet urgjentisht të mbyllen lojrat piramidale, sepse... Po mos ishte dhe Berisha pjesë Amerikanëve që të qarë armatoset popullit gjoni Kosovë, se ka histori si këto? Une do të tregoj pak histori, do dalë pse shërbimi sekret Jugoslav ka pos gisht madhë në lojrat piramidale. Kluta. Kjo djetë me fakte, për shembul mjafton të them një emër, që në atë ko, edhe në prag të pëlcitjes luftës të ushtris qlirimtore të Kosovës, agenturat serbe këshin cilë një njeri shumë të fuqishëm, biznesmen shumë i fuqishëm. Ku? Në Tiran. Kush ishte? Ishte Gjevdet Mazreku, i cili ashtë edhe biznesmen, edhe ashtë pronari gazetës Bota Sot në Zvicër, për cilin egzistojnë gjitha përgjimet e ambasadës serbe, që unë edhe Albatrosi i kemi, më t'i dha dhe ty përgjime. Roli ty në... Jo, tu në nëjë në rreth 4 orë kemi thënë që përgjësia është gjithmonë personale. Absolut. A që përte për kur përmëndim emra njërëzës që nuk janë, sepse flasin bi botën e nëndeshme gjëra cilat duhen vërtetuar. Përgjësia është personale. Ajo që tha Fredi, që kromi ushet të këtë Gjermant, është shumë e vërtet, po unë po të regoj për shka ushet dhe të cili person. Të gjithë tregtin e Gjermanis në kohën Enver Hoxhës, në mes Gjermanis dhe Shqipëris, e ka bërë një shqiptar me origin nga Kosova, i shpërngullur në Turqi, prej Turqis në Mynhen, që quet Shaban Yldyrim. Një njeri jashtë zakonshëm. Benzin e pare në Verhoxhës, baca Shabanja ka sjellë. Ma ke thënë, të na ke thënë njëte. Edhe, bile po të rëgoj biletin kur ka morë në 83 në Shqipëri. Po e si gjëtë mirë këtë. Po, biletën e avionet kur ka marrë në Shqipëri, këj person mu ma ka pagu. A kujto Shaban Yldyrim. Dhe falë kontakteve ti të vjetra dhe kontratave që kanë qëndrun mes Shqipëris dhe Gjermanis për shqitjen e mineraleve, ka vazhdu kjo kontrat. Okej, të shpa ta... Po e përfundaj, po e përfundaj. Jo, dëmë thënë, kene theshtata, që fëse qa shefti të nëndeshme, ku shi organizoj si pas teje? Si pas... Që të kemi tre versione, një, dy, tre. Ndikim absolut i shtetit sërbë. Atere? Për ta shkatruar matimin Shqipëri, sepse ata kishin dhona sa armatim ka Shqipëria, që fa rëziku para që të shkote për luftën e Kosovës. Dhe që ta dish manush, Bashkimi Evropian, NATO-ja dhe Shtetet e Bashkurat e Amerikës ndërtu një muri të qelik mes Kosovës dhe Shqipëris, sa që ambasadorët veshgonin atje kufirin, apo dërgojnë armë, aspo dërgojnë, dhe akuzoi Shqipëria si furnizuse e armeve të këtyre grupeve. Kush punon dhe për interesat sërbe në Shqipëri, cila pjesë politikës? Plot, po... Për shumë, në thuj në i gjë? Shiko, unë nuk pajtoj me atë që ta Partia Socialiste, se u qykëja më shtetjen matë modhe ka posë nga Partia Socialiste gjatë luftës. Po për ta dhonë një detaj, Generali Kudus Ilame, than nga presioni malë që në banin dërkomtartë, unë u detyrova një rast, kër erdhen me vëzhgu kufirin Kosovë-Shqipëri, thash i shifni ato tankset atje, po, ato janë tankset Jugoslave, Serbe, në fakt të ishin tankset e Shqipëris. E ndërpresim këtu pjesën e parë, pjesën e ty, diskutimi do vazhdoj me i fort, por, Milejmë Zeka, e zbuloj të regja shpesën se qa është realisht
spa-ja dhe vendi më i dur për të bërë një ditë relaksi. Si do e nisje ti atje? Çfarë bëre ti ku shkove? Unë ju preferoj të gjithë bashkon bas vetmi, gjysmës shqiptar vendes, jemi da gjys-gjys, edhe diasporës që të vinë dhe të shiojnë spahun e kësaj 365 spa sport center. Dhe shpo përbalit dhe shkollës bashkuar, ke rrugë e Dibrës, ka parkim, ka çdo gjë, keni lokum. Me të vërtet, është vend fantastik edhe atë shumë relaksohet njeri, sa që kur kam dalë nga spahu. E di që më thanë, Milejimi bëri spa dhe pishina, po kapi dhe hekra. Po hekra që i deshe, pësë fute ke zona e palestës? Hatri i nusës time, sepse po thotë si kur t'jam dobsu durët edhe t'ashtë forcoj pak. Ishte gjithka në këtë pjesë par, me tretja shpesën e mbyllim, publicitet pas pak, tu do kthehemi me bombën dopjo këtë radhë, Milaim dhe Fred Sako. Pjesa e dytë, dashur miq, pati debate se në fakt bomba pritet nga Albatrosi dhe Cako, jo nga Milaimi. Po më parë, Belinda, sepse jemi sërish ke 97-ta, nga këndvështrimi jot për në këtë rast, edhe i gota dhe vajzave që përfaqësojnë këtu. Do të cekja edhe këtë pjesën tjetër, që në momente rebelimi gjithmonë në meshkujt, burrat janë ata që kryen rebelimin dhe ka patur të vrarë pa fund, rreth 3.800 të vrarë, 5.000 të plagosur. Por përveç kësaj, vajzat dhe gratë në këtë rast janë ato që ngelen gjithmonë të pambrojtura. Shumë dhe jam dhunuar me mira gratë, janë trafikuar dhe efektet e kësaj kemi parë dhe në vitet vazhdim, pra janë dashur shumë vite që kjo gjë të zhduket dhe besoj që akoma ka pasoja. Ne sot e mirë në vëmendje këtë histori sepse kanë qenë ato që kanë vuajtur më shumë në 97-ën dhe kanë qenë tmerr në 97-ta për edhe çudia manush që asnjë parti politike, asnjë forcë politike deri sonte që po flasmi nuk ka pas vullnet serioz për ta hetu 97-ën. Zot kjo tani do ju më bëhet po, Belinda na në rikujtoj një gjë shumë të rëndësishme, edhe që është elefanti në këtë tavolinë, që s'po e themi. Natë shtata ka qenë një përvojë traumatike për gjithë shqiptarët. Për shqiptarët që kanë jetu në Shqipëri, që e kanë përjetu drejt për drejt, për dhe për shqiptarët jashtë Shqipërisë që e kanë përjetu si një rënim të shpresës tyne, sa të kanë pa Shqipërinë si shpresë. Edhe mos ta harrojmë këtë gjë. Në 50 sekond. Për shembull në Toronto ka rreth 20-30 mijë intelektual shqiptar sot, të cilët e kanë lënë të gjithë Shqipërinë për shkak të ngjarjeve të 97. Për një traumë, kol një traumë. Ata tani na ndjekin vazhdimisht rrethin katror dhe nuk e di po do doja një mesazh. Po, është kjo një traumë kolektive për gjithë kombin shqiptar, jo vetëm për popullin që jeton në Republikën e Shqipërisë. Prap duhet të kthehem te gjëja themelore. E di që është shumë e lehtë dhe shumë e bukur edhe disi shfajsomi e kemi më të lehtë me thoni kanë fajet X-i, Y-i, C-ja, mafia, alienet, andej, këndej. Po përgjësia në radhë të parë është e jonë. Efektë, mëse... Edhe duhet të themi shumë qarë. Duhet të themi shumë qarë. Edhe aty është një model shumë i keqë. Edhe ky mesazh duhet me dalë, që të tha dhe Milaimi, është shumë është më rëndësi që ta mbyllim kapakun e kësaj historie, në ndyrë që nxjerret një leksion që kjo të mos përsëritet kurrë më të në realitetin tonë. Këshillat duhet me i dëgjuar ndonjë herë. Këshillat që vijnë prej miqve, duhet ta përcaktojmë kush janë miqtë tonë. Nuk mundemi tash kur na konvenon cia është e mirë, kur s'na konvenon cia është e keqe. Duhet përcaktohemi cili është djalli më i mirë për ne, sepse ne shqiptarë bim në si ka thon Noli, të gjithë viandezim ka një qiri, po ta zgjedhë, ta zgjidh. Ne kur thot ai që çir kur sjell çir Kosovën është e mirë. Po, aty është mirë. Tash do të thon 97. Po, kjo është një gjë, rreth 4 orë ne na kam mësuar që mbas çdo gjëje ne të shohim një shkëndijë. Po, ne shohim dot kaq bardhëzinë rreth 4 orë. Ne shohim dot bardhëzinë. Un po e them atë realitetin e këtë rast që po është e vërtetë. E kanë shfryzuar shërbimet jugoslave të asaj kohe. Është e vërtet. E kanë shfryzuar shërbimet greke. Është e vërtet. E kanë shfryzuar të gjitha grupet e interesit cilët nuk kanë dashur dorë të shohin shqiptarët mirë. Por faji më i madh për atë që ka ndodhur, edhe këtu është për mua ngel mister, pse askush nuk mori përgjegjësi për atë ngjarje. Pra gabimi i yni të huajt e shfryzuan, me pak fjalë këtë po thua. Jo vetëm të huajt, e ka shfryzuar kush është shumë i pari. A, do të thënë ka pasur shfrytëzime me ka kush është më i pari. Atëre para se të kalojmë tek shkaqet,
Një këshill na vjen nga Belinda Dragoti se thot shumë më. 12.000 euro mos gaboj. Vetëm 12.000 euro tek kontakt. Manush mund blini tani apartamentin tuaj dhe pjesën tjetër me kredi. Madje edhe kolateralin ju amundson kompania. E kush nuk dëshiron një apartament në kompleksin më të mirë organizuar Mangalem 21. Distancat e objekteve krijojnë oborre të brendshme me hapësira të gjelbëruara dhe këndë lojrash. Lërni makinat tuaj në parkimet nën tokë dhe shijoni shëtitjen në për kompleks. Kontaktoni tani numërin 068 20 29 444 dhe pyesni agentët për ofertat më të fundit të kontakt. Oh, Rosh, Belina, bëni dhe si investimi një gjë si kjo. Cako, na këthike në theshtata, shkaqet në mënyrë telegrafike, shiko, ato ashtu që si disa nga njarët, në këtë minuta shkurtër, se kjo është temë shumë e gjatë, që mund të flasësh me orë të tëra. E deri të fokusuar, ka drejtë Albatrosi. Janë disa njarët të rëndësishme. Ardhja e ish presidentit Bush dhe Colin Powell dhe takimi tyre me Sali Berishën në qytetin e Vlorës. Mm. Arestimi i, do me arrest shtëpije, izolimi i shefit të shtabit të ushtrisë Sheme Kosova dhe ardhja në pushtet si shef shtabi i ushtrisë i Adem Çopanit, i cili ishte një ushtarak që kishte qenë shumë afër Shteteve të Bashkuara. Dhe ajo që duhet thënë është që ndërsa antarët e lartë të qeverisë shqiptare ishin kryesisht me formim në shkollat europiane, antarët e rinë që erdhën decisiv nga në qeverinë e kryeministrit Rama, kështu më falë Nano, mbas vitit 97, zgjedhjet 29 qershorit, ishin kryesisht të instruktuar dhe të shkolluar me kurse ose me fakultete nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pra me ardhjen e qeverisë socialiste filloi të anonte në Amerika. Po, orientimi nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Jo, një emër se punë të saho, jo, se ka vejë një emër, se ti po thu NATO, Shakashvili, Bushi, nëse ti do të thu që e kanë bërë Amerikanët, thu e kanë bërë Amerikanët, të bërë dali më gjithë shumë. Emrin dëgjusit. Këtu nuk jemi për të dhënë detaje dhe specifikime, sepse ky është një emision i shkurtër. Këtu thjesht ne kemi një overview për të gjitha çështjet dhe ata që ne dritare hapim. Pastaj ata që na dëgjojnë, nëse thua kanë bërë amerikanët, unë them jo. Çu them unë, unë çmendem sipas mënyrës time, ti çmendu sipas mënyrës tënde. Tashi, çfarë, kush ishin arsyet dhe kush e ushtroi gjithta? Shpejt këtu duhet. Të gjitha borxhet që janë marrë nga qeveria shqiptare janë supervizuar nga FMN-ja dhe Banka Botërore. Që të dalloj shikuesi ata që se din, se këta që janë marrë me këto dy organizata e din, FMN-ja merreshe me politikat makroekonomike të çdo shteti. Kurse Banka Botërore merret më në detaje, merret me ndërmarrjet, si privatizohen, si ndahen sektorët e ndërmarrjes dhe supervizimi tash çdo të thoshte i tenderave të ndryshme për investimet publike. FMN-ja ndërynte dhe të impononte, thjesht nuk do ndërtosh të rrugë ku do ti, po do ndërtosh të rrugë nëse do që të marrësh donacione. Po lem të plasë këtë ndërmarrje, o bursë parlament jo valido. Kur të vi radha po. Po më lër mos të ngatrisë dy herë më gjendë të Po më lër burrë kur të kujtë pastaj më gjendë të prez. Tash, tash, çan do të meeting 40 minuta po shkoj shpirt. Çan do të. Ndoshte që rriteshin borxhet. Pse rriteshin borxhet? Sepse FMN-ja të ndërynte këtë tendera dhe theshte këtë investim publik do t'ja japësh kësaj kompanie ndërkombëtare. Dhe këto kompanie ndërkombëtare e nënkontraktonin dhe e ndërtonin duke marrë ajkën e buxhetimit, duke marrë FMN-ja për rregullat për tenderin, duke ia dhënë një kompanie të saj dhe në fund një minutë. Dhe në fund i ndërtonin kompanitë shqiptare dhe punëtorët shqiptar, të cilët ulnin cilësinë e investimeve për shkak të uljes së fondeve. Dhe po them që në të gjitha ngjarjet e 97-s që ndodhin, qëllimin do ta them tashi, në të gjitha ngjarjet që ndodhin, arsyeja kryesore nuk ka qenë e brendshme, ka qenë e jashtme për shkak se shinat që kanë shtruar organizmat ndërkombëtare janë shtruar në drejtim që ekonomia shqiptare të palosesh edhe të binte. Dhe nuk kishte qeveri dhe kryeministra amator, doktor, që s'kishin lidhje
trashëgimtare, familjare me qeverisjet politike, pra nuk vinte nga një familje politike me tradita, si Sali Berisha, një mjek i ardhur 20 vjet në Tiranë që nuk ishte parë Tiranën me sy derisa u bë 18 vjet, të qeveriste dhe të përballonte organizma të tilla, ingranazhe të tilla të fuqishme që futën Shqipërinë në një rrugë drejt kolapsit. Arsyeja kush ishte? Nuk ishte ushtria serbe, siç thot Milajmi, ajo Serbia, domethënë të ndërynte Serbia dhe të mposhte ambasadën amerikane dhe ambasadën e shteteve evropiane në Shqipëri. Kush në kurs? Kush ishte? Ata kishin njerëz të tyre, perëndimi pra, FMN, Bankë Botërore dhe institucionet e tjera si të cilat cakos. Po, CIA tash pse e krijoi këtë? Ja u kam thënë edhe një herë tjetër. Sepse duheshte destabilitet në Shqipëri. Me qëllim? Ushtarak, me qëllim që të justifikoj futje armëve për krimin e UÇK-së në Kosovë. Sepse në qoftë se këto armë do t'i fuste shteti, i linte, kishte legitimitet ushtria serbe dhe shteti serb për të ndëryrë dhe për të ndëshkuar qeverinë shqiptare me forcë në qoftë se do ta bënte këtë gjë. Kurse duke u dhënë publicitet i jashtëzakonshëm me media ndërkombëtare, ngjarjeve dhe destabilitetit në Shqipëri, delegjitimoheshe ushtria serbe dhe politika serbe për të ndërmarë akte, për të ndëryrë në tokën shqiptare, për të ndaluar kontrabandën e armëve nga grupe të ndryshme të cilat organizoheshin prapë nga CIA. Demontim direkt. Qëpse kemi demontim? Kemi demontim edhe shumë, por demontimi dhe të shkurt. Është fyrje për popullin shqiptar, si këtu, si andej, t'i thua që është dashur të digjit Shqipëria që të shlirohet Kosova, kjo është fyrje. Dhe kjo teori konspirative vjen për njerëzve që është ai konspiracioni, prapa konspiracioni që nuk do të duhej askush as ta merrte në gojë, menimi im. Tjetra, prapë po e them, dhe prapë duhet ta them këtë gjë, dhe nuk menoj që, mendoj që po i fyjm njerëzit që e kanë shuar Shqipërinë, po i fyjm njerëzit që ju kanë rënë ëndrat kur e kanë pas Shqipërinë duke u djeg, po i fyjm njerëzit që kanë humbur jetën dhe kanë vuajtur në atë kohë. Po s'harrojmë një gjë që përgjithësia në radhë parë është e jona, edhe po vazhdojmë për ushqejmë vetëm këto teorit kota në menimin tim, se ka faj ky, ka faj aj, ligji në shtëpi tënde e bën ti, edhe për të rrëzuar argumentet e Fredit, unë e them vetëm një gjë. Pse se bëri ky X organizate ose Y organizate këtë gjë në Rumani, pse se bëri në Bulgari, pse se bëri në Poloni, pse se bëri në Ukrainë, gjitha këto vende kanë dalë për një formë të komunizmit, gjitha këto vende kanë kalu në për një transformimi të ekonomi, edhe pse këtë pëllon këtu, sepse këtu është të regun neglijenës edhe kjo është fakt, edhe cila është e ekonomi që ka kështu në Shqipëri në otë njëtë, se s'po e di unë. Shiko, a ta them jo të nëndheshme, se unë nuk dit nëndheshme, më të mbjë dheshme, po që janë të panjora në opinion. Dhe gjësë më flasë me fakte, Ramiz Alia, ulme doktor Ibrahim Rgoven, prezent Sofokli Lazri, e ketë gjallë Shaban Sinanin, akademikun shqiptarë. Qa ndodhe ty? E ketë gjallë Luan Ramen, gazetarin. Ramiz Alia i thotë Ibrahim Rgoves, ja ku i ke një pal qelca, të gjitha depove të armeve që i kem në Shqipëri. I vetëmi njëri që ka posë qelcat ka qenë generali shtabit, presidenti vendit, Ramiz Alia, dhe Ibrahim Rgova. Dhe këtë informacion e morën serbë, dhe unë qëndroj të teoria e Albatrosit se i vetëmi qëllim i grekve, i serbve, i macedonve, ka qenë për të shkatru bazat ushtarake dhe armatimin e Shqipëris, që doli që ishte shumë i madhë në mënyrë që të mos lirojë Kosova. Jo e kundër tha. Për në mësë, të tre erë një gjësë efektu. Cilën e thash? Të që sa po e theta një e dhe që parë? Jo, po ta them që erë... E dikush është problemi jotë? Problemi jotë është që ti vla, do të blesh dyert e blinduara se ne i premtohet që do i marrësh dhe ato që mos po bën luftë prapë. Kush ne jemi ato blyer blinduara dhe si quhen fret ose ti di anglisht mirë. Faldors. Dhe ku janë ato? Këto janë është fabrika më e madhe në rajon, unike në llojin e saj që prodhon dyert të blinduara dhe të brendshme për pallatet dhe vilat tuaja. Faldors, pjesë e Aredo Fab. Ndodhet siç e u kemi thënë në ish... Ke rëthrëtullimi akur të ganës. Ke Josip Pashko, a ish nërmarë kombinat Josip Pashko, në rëthrëtullimi Shqiponjës. Kjo këshu e një opinjës dhe më shumë, këshu që dyrët e blinduar i kemi vetëm aty dhe kompanija Redofab. Ishte gjithë shka për sot, Belinda Dragodin o thot, qarë
do të jetë java. Një gjë duhet të shtonja unë, që se tha ndoshta Belinda që duhet ta thonte, unë kam konstatuar një gjë, që brezi vitit 97, që kanë qenë gratë 7 zana që kanë lindur fëmijët e vitit, jo, nuk e kam me Belinda, nuk e di kur ka lindur, po fëmijët e vitit 97, të cilët janë rritur të traumatizuar nga krismat e armëve, kanë edhe sot kanë trauma më shumë se sa fëmijët që kanë lindur më mbrapa apo më përpara. Këtë e thon psikologët me të cilët u kam diskutuar. Diet çdo gjë në momentin që janë në barkun e nënës, çdo gjë. Na solle frymën e brezit. Manifestohet më vonë. Faleminderit Belinda. Çfarë thoje? Çfarë do bësh tani këtë? Do të thoj edhe një gjë tjetër të vogël që dhe mosbesimi që kanë shqiptarët ende ke bankat, ka nisur dhe nga kjo. Ke bankat vallaj. Nga halli kemi bankat ne. Ne donim sistemin tjetër, por ç'i bëjmë që s'ne zë lekët në sheku. Albatros, faleminderit për sot. Të pash luftorak me kollare dhe mbrëmje. Dëgjoj, kollaroja kollaroja është simboli i reptilianëve, duhet ta dish. Të cilët kanë sklavëruar njeriu. Kjo është arsye pse unë mbaj kollarë. Hajde ta gjeti. E ke mundësinë një repilian të sekondshëm. Un jam krenar në këtë krenar për reptilianë. Kollarën time, nëse me këtë unë e mbroj drejtën që të kërkoj llogari për çka ndodh në shtëpi time. Ose Albatrosi është një RK, të kontrollon gruaja. Më në fund Albatrosi konsiderohet një rrethkatrorist. I ishte gjithçka. Një javë sa më të këndshme dashurmiq, gjithmonë në shoqërinë e Top Channel.